Përshëndetje gjithë dhe mirë se erdhët në këtë video dhe në këtë modul trajnimi. Sot do flasim për konkretisht do flasim për shitjen online dhe si të krijojmë një dyqan online nëpërmjet Shopify, që është dhe një nga platformat më të mira për të shitur nëpërmjet internetit në ditët e sotme. Tani, nëse duam të shesim online, pra, nëse kemi të bëjmë me fusha tjera gjenerimet online, ka shumë mënyra për të shkuar dhe për të gjeneruar, dhe nëse i keni parë modulet e tjera apo videot e tjera, e keni kuptuar këtë tashmë, po kur vjen puna për të shitur nëpërmjet internetit, platforma më, për mendimin tim, në mendimin tim, platforma më stable, më e mirë, më e përshtatshme për të gjitha fazat e biznesit, që nga faza e fillimit dhe konceptimit biznesit deri te faza e zhvillimit në masë dhe shitjes në miliona dollar, Shopify deri më sot është platforma numër 1 dhe platforma më e mirë për këtë lloj qëllimi. Pse? Pse Shopify? Tani normalisht ka shumë platforma të tjera që ju mund të përdorni, kemi platforma si puna e Magentos, kemi platforma si puna e PrestaShopit, WooCommerce, që është një platformë që ndërlidhet me WordPressin, kemi BigCommerce, kemi EasyCommerce, kemi pafund platforma që ofrojnë praktikisht këtë që do diskutojmë sot, që të krijosh një dyqan online. Po thuaj se nuk e di një statistikë super të sakt, po thuaj se çdo person që ka sukses në ditët e sotme në e-commerce përdor Shopify. Pra shumica, le të themi, shumica përdorin Shopify si platformë për pikërisht për faktin që nuk ke nevojë për të pasur IT, nuk ke nevojë për të pasur njerëz të punësuar të cilët merren me dyqanin tënd online, nuk ke nevojë të kesh super aftësi për të krijuar një dyqan online, mjafton të kesh dëshirë dhe të çesësh dhe të krijosh një dyqan dhe të çesësh nëpërmjet online. Pra Shopify është kjo platformë që ka ardhur para disa vitesh, edhe ka marrë gjithë industrinë me shpejtësi të jashtëzakonshme pikërisht për faktin se e bën kaq kollaj të kesh një dyqan nëpërmjet internetit. Unë vetë para le të themi 7-8 vitesh kur kam pas hapur dyqanin e biles më shumë se aq, do më thënë rreth 8 vitesh le të themi kur kam pas hapur dyqanin e parë online këtu në Shqipëri, e mbaj mend që kam shpenzuar me 10 mijë euro për ta ndërtuar dyqanin online pikërisht për faktin se ishte jashtëzakonisht shumë e vështirë dhe duhet investoja goxha lek, duhet paguaje programues, duhet mbaje dikë 600 euro në muaj, 500 euro në muaj, do më thënë me rog në mënyrë që ta mirëmbante atë lloj serveri, trajnimi, duhet paguje për server, duhet paguje për lloj-lloj gjërash nga më të ndryshme. Ndërkohë që sot kemi platforma si puna e Shopify që na e bën gjërat shumë të thjeshta. Dhe konkretisht jam përballë aktualisht përballë Shopify. Unë personalisht kam shumë dyqane me Shopify duke filluar nga vetë faqa ime ladiferuni.com, e cila është po ashtu e ndërtuar me Shopify. Praktikisht jo vetëm dyqanet online, por çdo lloj faqe që unë menaxhoj në ditët e sotme, ndaç për artikuj, ndaç për çfarëdo lloj qëllimi tjetër, unë përdor Shopify sepse më vjen kaq me lëvërdi, kaq kollaj, kaq thjesht. Për të nisur, pra çfarë duhet bëjmë? Për të nisur dhe të krijojmë një dyqan online konkretisht, thjesht na duhet të shkojmë tek shopify.com dhe po të futeni këtu, gjëja e parë që do shihni është që keni mundësinë për të hapur një dyqan online për 14 ditë falas, okay? Dhe mbas 14 ditëve juve do keni mundësinë të mbas tyre 14 ditëve do keni mundësinë të paguani një shifër modeste që do t'i shohim këto me detaje si paketa për të mbajtur dyqanin tuaj online në vazhdimsi. Kështu që pa humbur kohë, unë do futem dhe do përgatis dyqanin tim të parë online këtu para jush në mënyrë që dhe ju ta kuptoni tamam se si bëhet. Gjëja e parë do vendosim një adresë e-maili, unë po vendos një nga adresat e mia, le të themi support, marrim një adresë që nuk e kam përdorur, nëse nuk gabojm. Do vendosim një password, pra start your 14 day trial on Shopify. Do vendosim një password, unë po vendos një password timin ose emrin, çfarë emri ti vendosim? Do vendosim le të themi unë Lajdi e kam përdorur, le të themi mund të jetë një emër çfarë të doni, nuk është se ka shumë rëndësi sepse kjo mund të ndryshohet më vonë normalisht. Unë po e vendos dyqan prov, le të themi, shohim, okay, ky ekzisto ka dyqan prov Shopify. Okay, edhe okay, e kuptova, nuk mund të përdorësh fjalën Shopify, atëherë dyqan
Prov Lajdi, po e lejmë kështu për momentin, dhe i japim create your store, dhe çfarë po ndodh ndërkohë që ne po flasim, tashmë është që Shopify po e krijon dyqanin në prapasken për juve, po e bën çdo gjë gati, dhe ta imagjinosh për, ndoshta shumë nga juve nuk kanë kontekst për vlerën e kësaj gjëje, po të flasim personalisht për në eksperiencën time, siç e thash, kom në fillimet e mia kur nuk shiste njeri online këtu në Shqipëri dhe ishte shumë e vështirë për të krijuar një dyqan nëpërmjet internetit. Përveç nëse ishte vetë një gjania e tije, ishte jashtëzakonisht shumë e vështirë. Dhe sot, në ditën e sotme, mjafton të vendosim një email, një adresë emaili dhe një emër për dyqanin ton dhe dyqani krijohet brenda pak sekondash. Kjo është thjesht e jashtëzakonshme. Është hera e parë, do të thënë, në histori le të themi që kemi një lloj kapaciteti kaq gigant në çështje sekondash në dorën tonë. Tani gjëja e parë që duhet bëjmë tu është plotësojmë disa pyetje, pra mund të plotësoni, mund të mos të plotësoni. I'm selling just not online. Po vendos një përgjigje kot për momentin. Atëherë çfarë thot, how do you want to sell? Duat shes nëpërmjet internetit. Po e them, unë shes kaq për momentin, thjesht po filloj. Okay? Ose mund t'i jap skip dhe këtu pasaj do vendosim disa të dhëna bazë. Atëherë unë do vendos Lajdi Feruni. Vendosim okay, rruga e Durrësit, vendosim një adresë kod. Këtë mund të mos ta plotësojmë fare. Tirana, një kod postar. Albania, një numër telefoni. 0672222222, po e fuzim kod. Okay, dhe mund të vendosim tu edhe një emër biznesi, diçka që duam ta plotësojmë dhe i japim vazhdo. Okay? Vazhdojmë tek hapi tjetër që është prezantimi me dyqanin ton konkret, nga ku do fillojmë punën dhe do fillojmë të punojmë dhe do fillojmë të ngrejmë një dyqan existent. Tani, gjëja e parë që do shihni në momentin që regjistroheni në Shopify është kjo dashboardi këtu, ose kjo, si thua, tabela e të dhënave kryesore dhe informacioneve kryesore. Për momentin ju shihni disa instruksione këtu. Mbasi të keni filluar të gjeneroni shitje, mbasi të keni filluar të gjeneroni të ardhurën nëpërmjet internetit, do shihni edhe një tabelë tjetër këtej në të djathtë, e cila do t'ju japi statistika, do t'ju japi informacione se çfarë ndodh konkretisht me biznesin tuaj, një pamje të shpejtë, domethënë të shitjeve dhe informacioneve se çfarë keni gjeneruar nëpërmjet dyqanit tuaj. Gjëja e parë që shihni në momentin që sapo nisni me një dyqan online, shihni këtë tabelë këtu që ju thot konkretisht çfarë gjërash duhet të bëni për të nisur punën. Pra në thelb, tre detyrat e para që ju keni për të hapur një dyqan online është të shtoni një produkt ose një ose më shumë produkte, të kostumizoni, pra të modifikoni template-in dhe dizajnin e faqes tuaj, pra si do ngjaj kjo faqe në publik, dhe të shtoni një domain, pra të gjejmë një domain konkret, për shembull ledifëruni.com, marketing.com, dyqanonline.al, çfarë do lloj qoftë, pra kushdo qoftë emri i brendit tuaj, ju duhet ta bleni atë si domain nga jashtë Shopify dhe pastaj, ose mund ta bleni edhe direkt brenda Shopify nëse doni, dhe do ta ndërlidhni atë me dyqanin tuaj që sapo keni krijuar. Atëherë, unë gjëja e parë që dua të nisim dhe të prezantojmë nëpërmjet këtij trajnimi është se si të modifikojmë pamjen e dyqanit ton online, okay? Pra, nga këto tre pika që shohim këtu, okay, unë dua të nis me pikën që shihni këtu, që është customized theme. Pra, theme në anglisht është template-i, është kjo, pra, pamja e faqes. Nëse unë klikoj customized theme, çfarë do bëj Shopify aktualisht, do më çojë tek kategoria te nën menuja e online store që quhet themes. Dhe po ta shohim këtu, çfarë do vini re, është e para do vini re template-in, pra dizajnin që ka aktualisht dyqani juaj online. Pra, nëse unë shkoj tek kjo URL, që është në këtë rast dyqanprovlajdi.myshopify.com, dhe nëse e vizitoj këtë si URL, pra çfarë do shihni aktualisht është thjesht një dizajn shumë bazik, një dizajn shumë të thjesht, të cilën ju mund ta përdorni, domethënë për të krijuar një dyqan bazë. Okej, okay? Pra ky është dizajni që Shopify ju jep juve
by default, si i thon shqip, do të thonë që ajo jep paraprakisht gatshëm mënyrë që ju ta editoni. Po normalisht që ne mund ta modifikojmë këtë dhe normalisht që mund të ndryshojmë dhe llojin e template-it që përdorim. Dhe nëse kthehemi te dyqani online, çfarë do shihni këtu është që kemi dy seksione, kemi Free Themes, pra template falas që ne mund të përdorim dhe Shopify Theme Store. Nëse shkojmë te dyqani i themeve, do shohim që kemi mundësinë për të zgjedhur një template edhe më profesional. Nëse unë klikoj të Explore 3 Free Themes, do shohim këtu konkretisht që kemi disa variante të ndryshme themes që na ofron vetë Shopify për përdorim absolutisht falas. Kjo që shihni këtu Venture është template-i që unë kam përdorur për Lajdi Feruni në këtë rast, pra në varësi të dyqanit që keni, nuk është e thënë që të investoni dhe të shpenzoni arzakonisht shumë për të blerë një template me pagesë. Mund përdorni dhe template e falas si në këtë rast, okay? Unë do marr një template tjetër në këtë rast, thjesht për të krijuar një kontrast, një alternativë. Le të themi, do marrim këtë debat. Jo, debat kjo është ajo që jemi duke përdorur aktualisht. Ose e di çfarë do bëjmë, do punojmë me këtë që kemi ekzistente, okay? Atëherë, çfarë do bëjmë për të edituar, pra për të menaxhuar atë pamjen e këtij dizajni, e kësaj faqe që shihni në këto momente. Do klikojmë butonin Customize, okay? Do klikojmë butonin Customize, dhe çfarë ndodh në këto momente është që shihni hapet një pamje editoriale që na ofron Shopify për të menaxhuar konkretisht këto kategori dhe këto seksione të dyqanit ton në fjalë, okay? Pra të gjitha këto që shihni këtu juve, aktualisht banneri, teksti, logoja, menuja, koleksionet që do tregojmë këtu, ky teksti, produktet që do japim si feature, gjitha këto gjëra modifikohen nëpërmjet kësaj menuje që shihni në këto momente. Gjëja e parë që do vinë re është dy kategori, seksionet dhe konfigurimet përkatëse të kësaj themës, pra theme settings, si quajmë ndryshe. Seksionet është pjesa më e kollajt, pra kategoritë janë këto pjesa më e thjeshtë e menaxhimit të dizajnit. Ça shohim këtu është që Shopify na e ndan faqen në copëza, okay? Pra headeri është kjo pjesa që shihni këtu, është kjo koka e faqes. Këtu vendoset logoja, vendoset menuja, vendosen informacionet. Image kjo që shihni këtu është slide-i që kemi, pra kjo banneri le të themi që kemi këtu direkt mbas headerit, në basë menus kryesore. Pastaj kemi një featured collection, që janë, featured collection është një koleksion i cilësuar, pra një koleksion produktesh që neve do t'a përcaktojmë dhe do t'a shpërndajmë dhe do t'a ndajmë këtu në dyqanin ton. Pastaj kemi një imazh me tekst, që është kjo pjesa këtu që po shifni. Pastaj kemi një slideshow, si pas kësaj, okay? Slideshow që është një seri imazhës që bëjnë slide, që do më thënë, kalojnë nga njëra tek tjetra, okay? Dhe pjesa e fundit fare është kjo që shihni këtu, që është footer. Footeri quhet fundi i faqes. Në anglisht e përkthyer, pra është ky fundi i faqes. Dhe këtu kemi edhe një opsion tjetër që na thot add section. Pra, nëse unë te faqja ime kryesore dua të shtoj pjesëza të tjera, pra nuk më mjaftojnë këto copëzat e informacionin që kam këtu ose të imazheve që kam këtu dhe dua të shtoj të tjera, unë mund të klikoj te kjo add section dhe pastaj mund të shtoj gjëra konkretisht. Atëherë, fillojmë nga headeri. Okej, le të fillojmë me të ndryshojmë. Atëherë, gjëja e parë që unë dua të bëj, do flasim më në detaje për këtë gjë në një trajnim tjetër, por gjëja e parë që unë dua të bëj është të përcaktoj një strukturë, pra një lloj dizajni, një lloj kategorie, më fal, për faqen që do ndërtojmë. Kështu që le të themi që unë dua të ndërtoj një dyqan online për do ta po e mendoj tani në moment këtë gjë. Pra le të themi që dua të ndërtoj një dyqan online për trajnime. Okej? Okay? Le të themi do ndërtojmë një dyqan online për trajnime. Atëherë do fillojmë nga e para, fillojmë nga headeri. Në qofë se unë klikoj këtu tek header, do në dalin disa opcione ekstra. Në varsi të template-it që keni zgjedhur, opcionet mund të janë më shumë ose më pak se kaq sa shihni këtu në këtë konfigurim. Në gjëja e parë që shohim është që mund të ndryshojmë logon. Aktualisht këtu del dyqan Prof. Lajdi, pra merr automatikisht emrin
dyqanit që kemi vendosur neve, por normalisht neve mund ta konfigurojmë të dhe të ndryshojmë, okay? Atëherë, unë do shkoj tek një faqe që quhet canva.com. Okay, canva.com është për mua është, le të themi, është faqja kryesore që unë përdor për të ndërtuar logo nga më të ndryshmet, okay? Dhe unë po të shihni këtu, jo vetëm logo, po dizajnin më të ndryshmet, po të shihni këtu te Canva, kjo është na ofron shumë lloje dizajnesh të ndryshme, si këto që shihni këtu. Okay? Pra na ofron lloj dizajnesh nga më të ndryshmet. Dhe unë çfarë do zgjedh tani? Do zgjedh këtë menu këtu, logo. Okay? Do zgjedh të menu logo dhe do krijoj një logo për dyqanin tim në këtë rast, okay? Atëherë, çfarë mund të marrim? Marrim diçka, marrim një logo për trajnime, më thamë, okay? Çfarë mund të jetë diçka për trajnime? Po marrim diçka educate. Ja, sikur e krijoj, domethënë sikur e zgjodha me Castile. Shohim education logo, okay? Shohim disa opsione që kemi këtu. Fenix Academy, Timson Academy. Pra, shive, vet Canva ka gjithë këto lloje logosh nga më të ndryshme. Unë nuk do zgjatem shumë në detaje në këtë trajnim, domethënë në mënyrë që edhe juve mos të humbisni kohë, por thjesht gjejmë diçka interesante që mund ta përdorim për këtë rast konkret. Okej, le të themi po marrim këtë. Okej. Atëherë, trajnime profesionale. Ta zgjasim pak. Okej. Nga Lajdi Feruni. Ose nga një emër EduX. Okay, po sajojmë diçka kot sa për momentin. Tani normalisht unë kësaj mund t'i jap download, okay? Mund t'i jap download si PNG, si JPG, si PDF, domethënë mund ta zgjedh vetë se çfarë lloj downloadi do t'i bëj. Po të kisha Canva Pro që quhet, mund ta shkarkoj edhe me background transparent, për disa nga juve kjo mund të jetë një informacion i rëndësishëm. Dhe çfarë do bëjmë konkretisht është do t'japim download kësaj, ose do krijoj edhe një version tjetër pa emër fare. Okej, okay, sa për momentin krijojmë këtë versionin. Okej. Okay. Bukur, e qëndërzojmë. Japim download. Po shkarkoj faqen 2. Done. Ok, bukur. Ja ku na është karkua. Tani, do shkojmë tek dyqani online. Dhe e vendosim, e bëjmë drag and drop, ose e bëjmë direct upload logon që duam. Dhe ja ku më ndryshuar logo ja këtë rast. Tani, që është ja është, kjo në gjanë shumë keq këtu si logo me këtë kontrast. Që çfarë do bëjmë në këtë rast, e para njërë do të zvoglojmë pak. Ok, logon, të zvoglojmë pak si logo. Dhe çfarë do bëjmë është që do të ndryshojmë gjyrën. Tani për të ndryshuar gjyrën headerit në këtë rast do shkojmë tek theme settings, okay? Dhe pra te kjo dy kategori që u tregova më parë, do shkojmë te theme settings, do shkojmë te color dhe do ndryshojmë backgroundin e headerit, okay? Atëherë të shohim konkretisht ku e kemi backgroundin e headerit. Background image overlays, page background, okay, headings and links. Kjo debati nuk e paska shumë intuitive këtë. Një moment. Atëherë background, ndoshta duhet të jetë kjo. Po. Pra debati ç'a bë ka është që në momentin, kjo theme konkretisht, sepse shumica e themeve që unë editoj e kanë headerin më vete dhe backgroundin më vete. Atëherë çfarë ku po kuptoj unë këtu, është që debati na limito ka pak punën, që do të thotë që unë duhet ta unë duhet ta lej këtë të bardhë, se ndryshe kjo ma ndryshon edhe header edhe pjesën tjetër të sfondit, që çfarë do bëjmë këtë rast, do ta bëjmë ta lejmë të bardhë dizajnin dhe unë do ta modifikoj edhe një herë logon, do të ndryshoj logos backgroundit, ta bëjmë të bardhë. Okej, okay? Edhe logon ta ndryshojmë, ta bëjmë një ngjyrë tjetër. Le të themi, okej, okay, po e lejmë kështu logon. Okej, okay, vazhdojmë.
Ne shkarkojmë. Dhe kthehemi edhe një herë tek faqja kryesore, sections, header, change ose thjesht e hedhim këtu. Dhe ja ku na u ndryshua logoja, okay? E di që ngjan nuk ngjan shumë bukur, por për momentin thjesht krijoni idenë, sa për të ditur se çfarë të bëni konkretisht, okay? Tani pjesa e dytë që na ngelet në këtë rast është që duhet ndërtojmë një banner, okay? Në këtë rast shkojmë tek image with text and overlay. Gjëja e parë është njëherë duhet të përcaktojmë një imazh direkt poshtë faqes. Nëse klikoj select images, mund të bëj, siç e shihni, mund të bëj upload imazhin ose kam edhe një seksion tjetër këtu që shihni në të djathtë, që quhet free images. Nëse unë shkoj këtu, mjafton të kërkoj diçka për shembull education. Dhe vetë Shopify më ofron kushtet shumë lloje të ndryshme imazhesh, okay, që i ka të gatshme nga interneti, pra imazhe falas pa pagesë dhe automatikisht në momentin që unë e klikoj ajo e ndryshon këtu nga mbrapa. Pra, shifra si kemi në këtë rast, zgjedhim diçka të përshtatshme. Zgjedhim një informacion. Biles, me që po shof shumë okay, në rregull. Pra, okay, ja ku e zgjodhëm imazhin. Dhe tani do ndryshojmë tekstin në këtë rast. Atëherë vendosim një header dyqani UI online për edukim, për trajnime profesionale. Çfarë do shohim këtu është që kjo do dalë shumë e madhe, megjithatë ne thjesht një ide duam të krijojmë. Okej, okay, pra në dyqanin ton online do gjeni trajnime profesionale me çmime të lira. Okej, okay, un po vendos një informacion shumë sipërfaqësor, thjesht për t'ju treguar idenë se si bëhet ndryshimi. Biles nuk po e shoh dot këtë imazhin, dua ta ndryshoj. Marrim diçka tjetër më mirë. Okej, okay, education. Okej. Okay. Marrim diçka më interesante se sa kjo. Nëse lejm kështu për momentin dhe e ndryshojmë më vonë nëse është nevoja. Tani kalojmë te pjesa tjetër që është featured collection. Okej, okay? Tek featured collection, çfarë do përcaktojmë këtu? Këtu do përcaktojmë çfarë produktesh do dalin në faqen tonë. Problemi që kemi në këtë moment, pra kjo çfarë ka të gjithë, po të shkojmë këtu te featured collection, çfarë problemi ka këtu në këtë moment është që neve nuk kemi asnjë produkt, okay? Dhe vetë kjo si featured collection, kjo settings këtu ka zgjedhur koleksionin homepage. Unë në vijim do t'ju tregoj konkretisht se si bëhet një koleksion, por për momentin unë do ta lej bosh këtë, thjesht për t'ju treguar idenë, thjesht po ndryshoj titullin kësaj dhe po e vendos produkte të cilësuara. Okay? Dhe këtu mund të konfiguroj sa produkte dua të shfaq, pra dua të shfaq 4 produkte për një resht, 2 produkte, 3 produkte, 2 produkte për një resht, pra këtu e kam në dorë, okay? Dhe unë them dua 4 produkte për një resht, dhe vendosim këtu, okay? Ose po, 4 produkte do ta lej, dhe them dua vetëm një resht. Okay, nuk dua dy reshta siç është në këtë moment. Okay? Vazdojmë, kalojmë tek slideshow. Jo, më fal, image with text. Tani kemi këtë image with text. Tu duhet shtojmë gjithashtu një imazh, por shtojmë edhe këtu diçka. Okay, education. Vendosim një informacion. Këtu çdo gjë që paska me edukimin e paska kryesisht me të rinj. Okay, pra zgjojmë education. Bukur. Tani të editojmë tekstin në të djathtë. Atëherë ky dyqan online. Okej, okay, dyqani juaj online për trajnime. Okej. Okay? Dyqani juaj online për trajnime. Në këtë dyqan do mund të gjeni trajnime
Profesionale me çmime ofertë. Unë vërshoj budalli që aktualisht, por rëndësi ka ideja, okay? Vazhdojmë tek image, të slide show, okay? Dhe vendosim dhe këtu diçka, okay? Pra, adapt to first image, okay? Vendosim dhe këtu një imazh, gjejmë diçka nga interneti, po ashtu në këtë rast. Okay. Po vendos gjëra pa menduar shumë, vendosim dhe një imazh tjetër për sliderin tjetër, vendosim këtë që kishim tek headeri dhe ja ku i krijuam, ja ku e krijuam sliderin, okay? Atëherë këtu mund përcaktojmë edhe tekstin. Dyqani juaj. Ose vendosim diçka tjetër se bëra bajat këtë tekstin. Blini me coin dance. Okay. Dhe çdo porosi 100% online. Pra, mund të vendosni çfarë teksti të doni. Okay, vazhdojmë tek tjetri. Dyqani juaj i parë online. Mësoni si të kryoni dyqanin tuaj. Dhe me kaq sa bëra, praktikisht unë krijova një dyqan nëpërmjet internetit. Dhe nëse unë shkoj te faqja kryesore tani dhe japri load faqes kryesore, atëherë do shohim ndryshimet që kemi bër. Okay? Pra, kjo është ideja. Dhe në vijim do t'ju tregoj në videon e radhës do t'ju tregoj konkretisht se çfarë të bëni për të krijuar produkte, pra për të shtuar produkte në dyqanin tuaj dhe konkretisht pasaj do i rikthehemi prap pjesës template-it për ta modifikuar edhe më tej. Okay? Shihemi në videon tjetër. Ciao. Dhe gjithë dhe mirë se erdhët në pjesën e dytë të ti moduli që është në përkrimin e dyqaneve online, okay? Tani në këtë modul, në këtë pjesë, në këtë trajnim do flasim konkretisht për atë që ju thash, atë që ju premtova, pra si të shtojmë një produkt në dyqanin ton online, konkretisht në dyqanin ton Shopify. Kështu që pa më përkohë, në pjesën e faqes kryesore të Shopify, pra këtu ku jemi aktualisht, mund të klikojmë konkretisht mund të klikojmë add product, kjo që shihni në këtë momente, ose mund të shkojmë direkt tek menuja products këtu në të majtë dhe do shihni këtë opsionin këtu, all products, dhe do shihni këtë opsionin këtu. Aktualisht këtu do dilte sasia e gjithë produkteve që ne kemi krijuar, por duke qenë se nuk kemi krijuar ende asnjë produkt konkret, çfarë do bëjmë tani në këtë moment është që do ta krijojmë nga e para. Pra, për të nisur do klikoj produkt, do klikoj butonin add product dhe kjo do na çojë tek faqja tjetër. Tani tek faqja tjetër çfarë do shihni? Do shihni titullin. Pra, këtu do shohim, pra do vendosim titullin e produktit që do shesim, një përshkrim të produktit, imazhet, çmimet, inventarin dhe disa informacione të tjera që ne do t'i prekim pak nga pak këtu në gjatë përgjatë kësaj video, okay? Kështu që pa më përkohë, tek pjesa e parë, pra ti vëjmë një titull trajnimit ton konkret. Le të themi që unë dua të shes një trajnim për si të shesim nëpërmjet internetit ose le të themi trajnim për reklamim, si të reklamojmë në mënyrë profesionale. Atëherë unë do shkruaj një emër këtu, pra mëso si të reklamosh në mënyrë profesionale me Facebook Ads, okay? Pra ky është emri i trajnimit në këtë rast. Dhe çfarë do shohim? Unë mund t'i jap edhe direct save. Dhe çfarë do ndodhi ose mund të plotësoj të gjitha informacionet që tani, po mund të jap dhe direct save. Në momentin që jap save, çfarë do ndodhi është që këto të dhëna do ruhen më një herë. Dhe kur un klikoj te all products, po shkoj këtu te all products, tani do shihni që produkti që sapo krijova, pra që është thjesht një produkt teorik për momentin, është i listuar tek menuja all product. Pra tani të vazhdojmë me editimin, le të klikojmë tek produktin fjalë dhe të vazhdojmë dhe të japim një informacion ekstra. Tani, për qëllime shpejtësia dhe demonstrimi, unë thjesht po marr disa informacione të gatshme nga faqja ime kryesore. Atëherë unë po marr këtë përshkrimin këtu të gatshëm. Okej, okay, biles jo, kisha një kastile për Facebook Ads, në mos gabohem. Këto mos i shihni fare se nuk janë për juve dhe gjitha informacionet, gjitha edukimet që ju po merrni në këtë trajnim janë më se të mjaftueshme për t'ju përgatitur për çfarë do lloj gjëje. Kështu që atëherë marrim rastin konkret, pra bëjmë copy paste këtë
pjesën këtu dhe e vendosim këtu. Pra ky është përshkrimi, ky është përshkrimi i produktit. Pra nëse unë shkoj te dyqani im online tek Lali Ferruni në këtë rast, ky përshkrimi që unë kam vendosur këtu është pikrisht ky përshkrimi që ne po vendosim edhe konkretisht këtu tani në momentin që po krijojmë këtë trajnimin, të cilin do shesim. Okej, trajnim po shes unë në këtë moment, ju për juve mund të jetë diçka tjetër, mund të jetë një dyqan, mund të jetë një produkt kozmetike, mund të jetë një produkt e Sinon TV, një produkt që zgjidh një nevojë specifike, një produkt në çfarëdo lloj kategorie të mundshme, okay? Unë po krijoj si shembull një produkt për trajnim, okay? Tani pjesa tjetër që duhet vendosim janë imazhet, okay? Kështu që tani duhet shtoj një imazh konkretisht dhe për shtuar një imazh ose mund ta shkarkoj atë nga Google, çfarë ju sugjeroj unë është shkoni tek një faqe që quhet pexels.com, okay? pexels.com, pexels.com, dhe këtu keni pa fund foto falas të cilat mund t'i shkarkoni për çfarë do lloj qëllimi. Kështu që unë çfarë do kërkoj tani është Facebook Ads, shofim a do në nëzjeri në një gjë specifike, ndoshta dhe nuk nëzjeri gjë për Facebook Ads, e është keyword, jo, paska, gogja, bravo, shumë bukur. Pra paska të gjitha, ja të gjitha këto postime konkrete të cilat unë mund t'i përdor për këtë qëllim specifik. Atër, dua një loj imazhi i cili transmitoj pak emocion edhe të kuptohet, për shumë në qofë se jam duke targetuar business owners, pra pronarët e bizneseve, kjo mund të ishte një imazh i mirë, sepse të regon profilin e një biznesi konkretisht, mund të marim qëfar do loj imazhi të duam, nuk për i futem shumë thell psikologjisë së zgjedhjes imazhit, se dhe ajo është trenim vete, kështu që thjesht marim diçka praktike për momentin që thjesht transmiton të faktin që jemi duke bërë një reklam online, ndoshta kjo, jo, kjo thot Twitter, Facebook, okej, po marrë këtë imajin që më ngejtë si dora që parë, japim free download, mund të zgjedhim, atërë, unë do të shkarkoj me rezolucion të vogël, medium, në këtë rast, sepse nuk dua që tjetë shumë e madhe si imaj, sepse e dua që tjetë, pra imajin tjetë sa më i lehtë, sepse personat që do futen të faqa, t'japet edhe t'i bëj load sa më shpejti dhe mundur. Kështu që, keni parasysh të pjesë që në varsit, rezolucion që doni duhet të përzgjidhni atë rezolucion në imazhit për katës. Atëherë japim free download, imazhi do na shkarkohet. Tani shkojmë tek faqja, kthehemi tek faqja konkrete, tek faqja e produktit. Okej. Okay. Dhe vendosim, bëjmë drag and drop ose japim direkt upload edhe image këtu. Imazhin e produktit. Normalisht kam opsionin të shtoj edhe më shumë se një imazh, pra le të themi që dua të shtoj një imazh të dytë. Marim diçka këtu pa e vrarë shumë mendjen, ja po marim këtë imazhin. Dua ta shtoj edhe këtë, jap dhe kësaj free download. Shkoj te dyqani online, pra ja ku na çuar, ky do jetë imazhi primar, pra imazhi që do dali i produktit. Mund shtoj edhe një imazh të dytë, thjesht duke bërë drag and drop, ose mund ta shtoj edhe direkt nga URL-ja, pra nga një mfal, nga një link i jashtëm nëse dua. Okej? Okay? Pra, çfarë bëm? Krijuam titullin, krijuam përshkrimin, krijuam pra vendosëm fotot dhe tani na ngelet çfarë na ngelet të përcaktojmë çmimin e produktit konkret. Atëherë un do të vendos këtij produkti le të themi një çmim 9700 lek. Pra jemi në lek aktualisht, sepse këtë kemi zgjedhur përzgjedhur si setting, do t'ja tregoj në videot në vijim se çfarë mund bëni konkretisht për të ndryshuar monedhën. Pra aktualisht kemi lek, kështu që po vendos 9700 lek. Nëse dua të vendos një çmim krahasimi, pra ishte kaq u bë kaq, atë mund ta bëj këtu duke vendosur një çmim compared price. Për shembull, qoftë se çmimi original i kësaj ishte 14700, atëherë mund ta vendos kështu. Nëse ishte 20000, mund ta vendos po ashtu kështu dhe këtu. Dhe në momentin që unë do ta lidh këtë produkt me dyqanin tim online, juve do vini re që produkti konkret do t'rregoj që ky produkt është aktualisht 9700 nga 20000 lekë që ka qenë. Cost per item pastaj është një informacion që ne e kemi për veten tonë, pra për ky është informacioni i brendshëm i joni në mënyrë që ne të përcaktojmë sa është kostoja jon për çdo produkt. Pra nëse kostoja për një se shumicën e rasteve kjo llogaritet sikur është një produkt fizik. Pra zakonisht një produkt fizik ti mund ta shesësh 30 euro, por ndërkohë kostoja e blerjes së jote për atë produkt është 4 euro, kështu që ti mund të vendosësh për shembull, le të themi që unë mund të vendos
500 lek, ose edhe mund të mos ta plotësoj fare nëse dua. Okay? Pra kjo varet komplet nga mua. Charge tax on this product, kjo është thjesht për qëllime, a do të shfaqesh në pjesën e blerjes së dyqanit tënd, a do ta shfaqesh sikur personi në fjalë e ka taksën përfshirë apo jo? Kjo është mund ta lini pa e prekur fare në moment, nuk është diçka që intereson shumë për momentin. Më poshtë të kemi pjesën e inventarit, okay? Tek pjesa e inventarit, kjo vlen sidomos për bizneset që kanë barkode, që kanë informacione, kanë një sistem të brendshëm që ndror inventarizimi dhe një software konkretisht që i nevojitet ta lidhin ato me Shopify. Kjo vlen kryesisht për bizneset që kanë dyqane online jashtë vendit, pra jashtë Shqipërisë, dhe në raste specifike ju duhet, shumë raste shumë specifike. Unë personalisht shumicën e rasteve nuk e përdor fare, mos them që nuk e përdor fare këtë kategori këtu, kështu që mund ta lini dhe bosh fare. E vetmja gjë që juve ju duhet të dini si fillim për të krijuar produktin tuaj është vetëm kjo opsioni këtu. Track quantity, okay? Apo jo track quantity. Nëse un vendos track quantity, shikoj çfarë ndodh këtu, okay? Pra nëse un vendos dua që Shopify të ma llogarisë inventarin. Atëherë çfarë do ndodhi në këtë rast? Okay, është kjo që shifni këtu në këtë momente. Unë këtu mund të përcaktoj sa në dispozicion, sa stok kam në dispozicion të këtij produkti. Nëse ky trajnim, marrim rastin e trajnimit. Trajnimi normalisht nuk ka të bëjë me stokun, por ka të bëjë me vendin, sa vende ka për këtë trajnim specifik. Nëse për këtë trajnim specifik unë dua të shes vetëm 10 copë, atëherë çfarë mund të bëj në këtë rast është që të vendos këtë opsionin këtu 10 copë. Dhe në momentin që një person vjen te faqja ime dhe do ta blej këtë trajnim dhe 10 veta e kanë bler, automatikisht produkti kalon në shitur dhe personat që futen te produktin nuk mund ta porosisin atë më. Nëse un e specifikoj këtë gjë. Nëse klikoj këtë opsionin këtu pastaj continue selling with when out of stock, pra nëse klikoj opsionin që vazhdo të shesësh edhe mbasi të kenë mbaruar stoku, atëherë ajo ka për të vazhduar të shesë edhe mbasi kjo vjeçja është përfunduar, okay? Tani për shumicën prej jush ndoshta as nuk është informacion, pra as nuk është e nevojshme fare ta vendosni këtë, kështu që un po e çaktivizoj për momentin. Dhe vazhdojmë tek pjesa tjetër, që është shipping, pra dërgesat, okay? Pra dërgesat. Tani, çfarë mund të përcaktojmë këtu është dy gjëra. Në fakt janë më shumë se dy gjëra, po dy gjëra kryesore. E para duhet përcaktoj a është ky një produkt fizik apo është trajnim. Okay? Në qoftë se është, çfarë do të thotë kjo? Nëse un klikoj këtë opsionin këtu, this is a physical product, okay? Çfarë do ndodhi është që tek faqja Shopify do kemi dy në momentin e blerjes, pra kur klientet shkojnë tek faqja e blerjes, do ketë dy hapa për të përfunduar porosin. Hapi i parë do jenë të dhënat e faturimit, që janë të dhënat që ti vendos për blerjen, pra kush je ti, ç'a adrese ke, gjërat e tipit, dhe hapi i dytë është ku do ta dërgojnë produktin, okay? Dhe pra janë dy halka për të përfunduar porosin si klient. Nëse unë e bëj çaktivizoj këtë, kjo do të thotë që unë kam një produkt digital, jo një produkt fizik, por kam një produkt digital. Pra, nëse trajnimi im në këtë rast është një trajnim 100% online, atëherë unë mund ta hiqja fare këtë shipping dhe personi, klienti që do shkojë tek faqja e blerjes ka për të parë vetëm këtë pjesë konkretisht, okay? Kështu që le të themi që unë kam produkt fizik në këtë rast, po ose do ta çaktivizoj, po them, le të themi që ky është produkt fizik, këtu kam opsionin për të vendosur peshën nëse dua, pra le të themi që ky është 2 kg, 1 kg. Arsyeja pse mund të na duhet kjo është nëse kemi të bëjmë me shërbime kurierës si puna e FedExit e tjerë tjerë, sidomos në nivel global. Shumicën e rasteve këto vlenë për shtetet e huaja, pra kur ketë bësh me shitje në tregun global. Dhe pasaj kemi dhe custom information, këtë pjesë mund të alini bosh, okay? Dhe edhe kjo normalisht ka të bëj në pjesën kur keni të bëni me dërgesa ndërkombëtare, por shumicën e rasteve kjo nuk ju duhet, sepse FedExit dhe këto shërbimet kurieri që ju përdorni kanë sistemin e vet të centralizimit të informacionit, kështu që shumicën e rasteve kjo nuk vlen fare. Megjithatë, do i rikthehemi kësaj në një moment tjetër, në momentin që kemi të bëjmë me dropshipping dhe gjëra të tipit. Hapi i fundit fare
Pra, opcioni fundit fare që unë duhet t'ju tregoj në këtë rast janë variantet. Tani, çfarë janë variantet konkretisht? Variantet janë kur neve për një produkt duam të krijojmë më shumë se një variant. Për shembull, le të themi që një trajnim ka dy lloj variantesh të ndryshme. Kemi një trajnim për Facebook Ads, por kemi një që është 2 ditor dhe një që është 3 ditor. Një që është 1 ditor, një që është 2 ditor. Një që është bashkë me trajnim online, një që është pa trajnim online. Okay? Pra, këto janë gjërat që ne mund të krijojmë nëpërmjet kësaj opsione që quhen variacione. Nëse un kam shes rroba, variacionet mund të jenë ngjyrat e rrobave, mund të jenë madhësitë e rrobave, mund të jenë specifika konkrete, materiali i rrobave, gjëra të tipit. Pra, nëse un klikoj këtë variantet, atëherë çfarë mund të bëjmë? Mund të krijoj disa opsione të ndryshme. Le të themi, pra, sa ditë, okay? Opsioni i parë, pra ditë, okay? Një ditë trajnim, dy ditë trajnim dhe tre ditë trajnim. Po presupozoj që un kam opsione në këtë rast. Në shumicën e rasteve nuk kemi fare as variacione. Tjetër, dua të shtoj edhe një variant tjetër që është opcioni, le të themi, lloj i trajnimit, okay? Atëherë trajnimi po e vendos llojin trajnimi plus trajnimi pa versionin online dhe trajnimi me versionin online, okay? Dhe ç'a ndodh tani un ndërkohë që i kam vendosur këto informacione, poshtë do na dalin konkretisht të gjitha çmimet dhe të gjitha variantet që ne kemi krijuar një nga një dhe me stokun për katës, okay? Pra 10, 0 etj etj. Tani, pse na del stoku? Sepse un kam klik, jo, prit një moment, sepse apo jo, track quantity, çuditërisht normalisht në qoftë se un e bëj del select track quantity, normalisht nuk duhet na dilte këtu, po gjithsesi, po t'i jap save, jam i sigurt që do ikin. Dhe normalisht vendosim quantity 10, 10. Okay. 10, 10. E më radhë, më radhë, okay? Dhe në të majtë kemi çmimet, pra 9700, 9700, 9700. Çfarë mund të bëjmë? Pra, nëse një ditë trajnim me version online, një ditë trajnim pa version online, pra me version online kjo mund të jetë 13000, okay? 2 ditë trajnim mund të jetë 13000, me version online mund të jetë 16000, okay? Më kuptoni logjikën? Pra, në varësi të llojit të opsionit që ju krijoni, krijohet dhe çmimi për katës. Japim save. Okay, japim save dhe çfarë do ndodhi? Shohim konkretisht, ja ku na dolën, ja pra dhe quantity që na doli gabimisht aty, domethënë ndoshta nga që nuk i kisha dhënë save dhe ajo e master quantity. Pra tani e vëri në slash a do thot not available, pra not applicable, dhe e vetmja gjë që shohim për momentin janë trajnimet konkrete. Çfarë kemi këtu si opsion? Në të majtë kemi gjithashtu opsionin për të vendosur, për të lidhur variantin konkret me një foto konkrete. Për shembull, nëse unë dua ta lidh këtë variant me këtë foto, mund ta bëj këtë gjë. Çfarë ndodh? Pse bëhet kjo gjë? Kjo gjë bëhet për shembull, sidomos kur keni të bëni me rroba ose gjëra të tipit dhe për një lloj robe juve keni 5 ngjyra të ndryshme të asaj robe, juve mund të lidhni këtu, nëpërmjet kësaj mund të lidhni imazhet me veshjen përkatëse. Pra, nëse është një veshje kuqe, mund ta lidhni këtë me foton e asaj veshjes kuqe. Nëse është një veshje e verdhë, mund ta lidhni këtë me foton e asaj veshjes verdhë, e më radhë me radhë. Pra, logjikën e kuptoni besoj. Okej? Okay? Pra, i japim save. Mund ta dalini pa e lidhur fare, nuk bën asnjë lloj diference, okej? Okay? Atëherë shkojmë tek produktet dhe ja ku shohim aktualisht produktin që ne sapo kemi krijuar. Nëse e shihni këtë syrin e vogël këtu në të djathtë, okay, ky syri na çon, po ta klikojmë na çon drejt për drejt tek produkti i lidhur me dyqanin ton konkret. Atëherë po ta klikoj këtë, shihni ç'a ndodh? Na çon tek trajnimi që neve kemi krijuar në këto raste. Okay? Pra ja ku u krijua produkti konkret. Dhe këtu do shihni që un kam të gjitha këto versionet që përcaktova më përpara, okay? Pra një ditë trajnim, dy ditë trajnim dhe po ta shihni në momentin që un e bëj këtë, në momentin që un ndryshoj variantin, na ndryshon edhe çmimi
sipër. Dhe nëse unë ndryshoj këtë version me versionin online, na shtohet edhe më shumë çmimi, sepse është trajnimi version online, normalisht. Dhe ja ku kemi Add to Cart, Buy It Now, e të tjerë, e të tjerë. Okej? Okay? Pra, kjo është logjika. Tani, çfarë do vini re, është që në qofë se unë shkoj të dyqani im online, që sa po kam kryuar, produkti në këtë rast doli me një herë, pse? Sepse këtë produkti ishte automatikisht pjesë e një koleksioni që quaj Home Page. Pra, koleksioni ishte automatikisht i kryuar nga Shopify. Por, në vijim, unë do t'ju tregoj se si të kryoni koleksione specifike, pra, pse duhet kryoni koleksione specifike? Letë temi që unë kam 1000 artikuj robash, dhe unë dua të ndaj ngjyrën e kuqe nga ngjyra e verë, pra duhet të krijoj një koleksion për ngjyrën e kuqe, një koleksion për ngjyrën e verë. Dua të krijoj një koleksion për çmim, për produkte me çmime 90000 lekë, dua të krijoj një koleksion me për produkte me çmime mbi 10000 lekë. E më radhë me radhë. Pra, çdo lloj specifike të mundshme mund ta bëjmë nëpërmjet kësaj gjëje konkrete që do shpjegojmë tani dhe në vijim. Okej? Okay? Pra ja ku dyqani jon online i në këtë mënyrë filloi të krijojë atë formën dhe të marrë atë formën e vet. Pra në këtë rast siç e shihni kemi produktin konkret, po të klikoj këtu, mund të shkoj këtu, mund të shtoj në shport ose të bëj buy now dhe për momentin nuk del asgjë, prit një moment. Pse na del kjo? Checkout system disabled. Ah, ok. E kuptova. Doja shpjegoj më vonë pse se na del. Arsyeja pse del kjo gjë është sepse nuk kemi zgjedhur akoma një plan. Atëherë, nëse un klikoj add to cart, mund ta shtoj në shport, pastaj mund klikoj continue shopping ose mund shkoj dhe të shoh direkt sportin dhe të bëj blerjen konkrete në këtë rast. Okej? Okay? Në vijim do t'ju tregoj se si të bëni koleksionet, dhe mbasi t'ju tregoj si të bëni koleksionet, do vazhdojmë me konfigurimin e dyqanit. Kaq për momentin, shihemi në video tjetër. Ciao. Dhe mirëserdet në videon e tretë, në pjesën e tretë të këtij moduli. Atëherë tani në këtë video, në këtë pjesë konkretisht dua të flas për koleksionet. Çfarë mësuam deri tash në një pamje të parë le të themi është si të krijojmë pamjen e dyqanit, si ta modifikojmë pamjen e dyqanit, pra dyqanin që del online tek njerëzit, si të krijojmë një produkt dhe tash do mësojmë se si të krijojmë koleksione produktesh. Tani përpara se ta bëjmë të gjë, unë dua të shtoj edhe një produkt tjetër në mënyrë që të kemi mundësinë ta shpjegojmë më konkretisht se si mund të mbledhim një grupim produktesh në një koleksion të vetëm. Kështu që për ta bërë këtë gjë, unë nuk do krijoj një produkt nga e para siç e bëra në këtë rast, po thjesht do klikoj këtë opsionin duplicate që na jep, më falni, që na jep vetë Shopify si opsion, dhe nëse unë klikoj këtë duplicate, mund t'i vendos kësaj një titull tjetër. Për shembull, le të themi jo Facebook Ads, por Shopify, i jap the duplicate product images, i jap duplicate dhe çfarë ka bërë Shopify në këtë moment është që ka krijuar një kopje të produktit në fjalë dhe nëse unë shkoj dhe kthehem mbrapa te produktet, do vëmë re që aktualisht kemi dy produkte në listën tonë të produkteve. Dhe e vetmja gjë që do bëj në këtë rast është që do ndryshoj imazhin primar, pra do e bëj drag and drop, okay? Do ndryshoj imazhin primar në mënyrë që të ngjajnë sikur janë dy produkte në vete. Dhe normalisht juve do e bëni këtë proces me një produkt real, me një produkt konkret, kështu që ndërsa unë thjesht po e krijoj këtë produkt sikur është diçka fiktive. Tani çfarë do bëjmë konkretisht është që do shkojmë tek menuja, prap tek menuja products, në të majt kemi këtë opsionin këtu që quhet collections, okay? Pra nëse unë shkoj tek kjo menuja dhe klikoj collections, çfarë do shihni këtu është janë të gjitha koleksionet që ne kemi konkretisht. Dhe koleksioni vetëm që ka aktualisht dyqani online që sapo kemi krijuar është ky koleksion që quhet homepage, okay? Tani këtë koleksion, okay, këtë koleksion neve çfarë do bëjmë është që po ta klikojmë këtë, ta klikojmë, do shohim që aktualisht kemi dy produkte ekzistente, okay? Këto vetë Shopify i ka marrë në mënyrë automatike. Tani, ajo çfarë ne duam të bëjmë është që neve të krijojmë një koleksion specifik, një koleksion enkas për qëllimin ton konkret. Okej? Okay? Tani në këtë rast unë çfarë dua të bëj është që bile do ta fshi fare këtë për qëllimin e shpjegimit sërish, do ta fshi fare këtë koleksion ekzistent dhe çfarë do bëj është thjesht do krijoj një koleksion nga e para. Dhe këtij koleksioni do t'ia vë emrin produkte të cilësuar. Okej? Okay?
Dhe atëherë, në momentin që shkojmë këtu poshtë, normalisht mund të vendosim një përshkrim koleksionit, por kjo është më shumë për syrin ton, është opsionale. Këtu poshtë, çfarë shohim? Ka dy opsione. Opsioni i parë është manuale dhe opsioni i dytë është automatik, okay? Diferenca midis këtyre dy opsioneve është që nëse unë zgjedh opsionin manual, çfarë do më japi mundësinë është ky koleksion, është që unë ta zgjedh vetë në mënyrë manualisht kush janë produktet specifike që do vendosen në këtë koleksion. Dhe kjo është okay, është mënyrë e mirë nëse juve keni një dyqan me 5 produkte në total ose 10 produkte në total. Por nëse ju keni një dyqan që ka 20 produkte, 50 produkte, 100 produkte, 1000 produkte, të vendosësh koleksione automatike është një ide më e mirë. Dhe nëse unë ajo çfarë duhet ju tregoj në këtë rast është si të vendosni koleksione automatike. Dhe çfarë do bëjmë? Nëse unë kam zgjedhur automatike, do shohim këtu që kemi dy conditions. E para është pra, koleksionin në fjalë duhet t'i plotësoj të gjitha këto kushte më poshtë, dhe e dyta është, koleksionin në fjalë duhet të ketë një nga këto kushte më poshtë, okay? Tani, në qofë se unë e lej një nga këto kushte më poshtë, atëherë unë mund të përcaktoj konkretisht. Si do ta ndërlidh produktin me koleksionin e fjalë? Atëherë këtu, po të klikojmë këtë opsionin, do shohim që kemi disa opsione. Kemi product title, pra titulli i produktit, tipi i produktit, shitësi i produktit, çmimi i produktit, tagu i produktit, çmimi i krahasimit, pesha, inventari dhe lloj variantit, okay? Dhe në krah të kësaj kemi disa ekstra opsione, pra të tipit është e barabartë me, nuk është e barabartë me, është më e madhe se, më e vogël se, çmimi fillon me kaq, mbaron me kaq, përmban kaq. Për shembull, nëse unë vendos tu product title, unë dua Shiko, le të kthehemi një moment tek produktet. Okej, okay? Un kam dy produkte aktualisht dhe të dyja kanë në titull, brenda titullit kanë keywordin reklamosh ose mënyrë ose profesionale, okej? Okay? Atëherë, ose mëso, okej? Okay? Të gjitha këto janë keyword-e që un mund t'i përdor për të krijuar një koleksion enkas për këto dy produkte, okay? Dhe le të themi që unë dua të krijoj një koleksion me dy produkte brenda, të cilat të dyja kanë në titull fjalën mëso. Atëherë çfarë do bëj? Do shkoj te koleksionet, do krijoj create collection, do i vendos edhe një herë emrin të cil, okay? Dhe tek automated do vendos tu tek product title, do vendos ose starts with, pra fillon me, mbaron me, does not contain, is not equal to, is equal to, kjo këto që po përmend. Unë do them përmban, contains, përmban, pra product title përmban, mëso. Dhe nëse unë jap save kësaj, juve çfarë do vini re në këtë momente është që ky koleksion neve do na updatehet me të gjitha produktet brenda dyqanit ton online, të cilat përmbajnë fjalën mëso në titull. Tani, nëse unë, shikoni ndryshimin, nëse unë ndryshoj këtë product title dhe unë them product tag, jo title, product tag is equal to mëso, që do ndodhi në këtë rast, ju do vini re, do ndodhi që nuk do ketë më produkte. Pse? Sepse tagu është diçka tjetër nga titulli. Çfarë është tagu? Kthehemi tek produktet në mënyrë që ta specifikojmë dhe ta sqarojmë. Atëherë tagu është kur klikon tek ky produkti, atëherë këtu kemi një seksion tjetër që unë nuk ja u përmenda gjatë krijimit të produktit dhe këtë do ta përmendim tani në këtë moment. Okej? Okay? Atëherë, në të djathtë të krijimit të produktit, çfarë do vini re është që kemi disa specifika të tjera ekstra. E para është product type, pra lloji i produktit. Ju mund ta lini edhe bosh këtë gjatë procesit të ndërtimit të dyqanit tuaj ose mund ta plotësoni. Un po le të themi, un do t'ja vendos product type do ta vendos try nim. Okej, okay? Në këtë rast që e më shumë për identifikimin tim dhe për ta përdorur më vonë. Tek vendor, vendor është shitësi. Pra në këtë rast un po them shitësi i këtij produkti konkretisht është Lajdi Feruni. Okej, okay? Le të themi ose mund të jetë një dyqan ose mund të jetë një partner. Juve e vendosni atë gjë. Okej? Okay? Dhe tek tagzet, pra kjo që shihni këtu në këtë moment, këtu un mund të vendos sa tagzet të dua. Un mund të vendos tagzet shërbejnë edhe për qëllime identifikimi, edhe për qëllime ndërlidhje, si në këtë rast, do të thënë që duam të lidhim një koleksion me një produkt konkretisht. Kështu që unë çfarë do vendos këtu në këtë rast, do vendos disa tagze. E para mëso. E dyta, për një produkt mund të vendos shumë specifika ndryshe. Për shembull, ky trajnimi ka të bëjë me Facebook Ads, atëherë unë do vendos këtu edhe Facebook Ads. Okej? Okay? Ky trajnimi ka të bëjë me reklama.
Atëherë le të themi reklama. Atëherë ky trajnim është 5 orë. Ta vendosim si specifik se mbase mund të na shërbejë në një moment tjetër. Okej. Ky trajnim të marrim disa, të marrim një gjë interesante këtu. Ka të bëj me ku diun, është në zhvillohet në 10 orë, atëherë un po vendos tag dhjetor le të themi, okay? Pra ja vendosa disa tagze konkretisht këtu, okay? Tani un çfarë do bëj, do jap save dhe do rikthehem në menun e koleksioneve për të tentuar të krijoj një koleksion specifikisht me një prej këtyre tagzeve. Tani çështja është se un krijova këto tagze, i krijova vetëm tek ky produkt, po ajo çfarë dua është nëse un dua të kem një koleksion produktesh, duhet të vendos tagzet të tilla ose një prej këtyre tagzeve edhe tek produkti tjetër. Kështu që çfarë do bëj? Do shkoj tek produktet dhe do klikoj tek ky produkti tjetër dhe këtu do bëj po ashtu të njëjtën gjë. Product type, le të themi trajnim. Okej. Okay. Vazhdojmë këtu të vendosim vajti Feruni. Okej, okay, dhe të tagzet vendosim mëso. Facebook Ads. Jo, kjo s'është për shembull Facebook Ads, kështu që nuk këtë kjo thamë Shopify. Atëherë un po shkruaj Shopify këtu si tag. Edhe kjo është 5 orë. Është Facebook 12 10 orë etj etj. Pra po vendos pak a shumë të njëjta tagze që vendosa edhe tek produkti i mëparshëm, okay? Tani rikthehemi te koleksionet. Çfarë duam bëjmë në këtë rast tek kategoria produkte të cilësuara, un dua të vendos produktet që kanë tag të barabart me mëso. Tani duke qenë se unë i vendosa paraprakisht tagzet mëso tek të dyja produktet, ajo çfarë po shihni ju këtu është që ky koleksion është auto populluar, pra auto populated, është auto mbushur. Do të thënë është mbushur në mënyrë automatike me këto dy produkte që ne kemi. Okej? Okay? Tani nëse unë do të t'ia vendosja kësaj tagun jo mëso, po t'ja vendosja tagun le të themi Facebook Ads, okay, që ishte një nga tagzet që vendosëm. Facebook Ads, okay? I japim save. Shohim çfarë do ndodhi dhe ja pra çfarë ndodhi është që na doli vetëm një produkt. Pse? Sepse ne tagun Facebook Ads e vendosëm vetëm tek njëri prej produkteve. Nëse unë vendos Shopify, do na ndodhi e kundërta që do na dali produkti tjetër sepse ne tagun Shopify e vendosëm vetëm te Shopify. Ama kemi dhe një opcion tjetër, nëse unë zgjedh këtu any condition, pra duhet plotësoj një nga këto kushte, unë mund shtoj dhe një kusht tjetër. Okej, okay, le të themi pra, duhet plotësoj një nga këto kushte më poshtë. Atëherë unë dua që të ketë tagun Shopify, po dua që të ketë dhe tagun Facebook Ads. Në qoftë se unë jap save kësaj, kjo kërkon për të gjitha produktet të cilat i plotësojnë një nga këto dy kushte. Nëse dhe pra, çfarë ndodh në këtë rast është që na dalin të dyja sepse kjo i kap të dyja produktet që un kam taguar në këtë rast. Tani nëse unë zgjedh all conditions, çfarë do ndodhi është që nuk do dali asnjë produkt. Pse nuk do dali asnjë produkt? Sepse ne i kemi thënë që produkti, pra produktet që do dalin në fjalë në këtë koleksion, në këtë rast, duhet i plotësojnë të gjitha këto kushte që ju shihni më poshtë. Pra, duhet të ketë edhe këtë tag, po duhet të ketë edhe këtë tag. Dhe ne për momentin nuk e kemi një produkt që i ka të dyja këto tagze bashkë, okay? Nëse unë kthehem tek produkti në fjalë dhe vendos të dyja tagzet të njëri prej produkteve ose të dyja produktet, atëherë ato do shfaqen në këtë rast, okay? Tani unë do dali any condition këtë në këtë rast që të na dalin të dyja produktet dhe po të zbresim pak më poshtë kemi edhe një opsion tjetër siç e shihni këtu dhe kjo është renditja, pra mënyra se si renditen këto produkte nga njëshi te 10-ta, te 20-ta, te 30-ta në varësi të numrit produkteve që ne kemi, okay? Pra si renditen? Okay, atëherë kemi një opsion që ti rendisim nga A-ja tek Z-ja ose Z-ja. Kemi një opcion tjetër për të bërë të kundërtën, kemi një opcion për të renditur nga çmimi më i lartë, nga çmimi më i ulët, nga më e reja, nga më e vjetra, nga më e shitura dhe në mënyrë manuale. Nëse unë zgjedh në mënyrë manuale, çfarë kam opsionin këtu të bëj? Është që thjesht të ndryshoj pozicionin, kush del e para, kush nuk del e para. Dhe në momentin që unë klikoj këtë, ikonën e syrit sipër tek ky koleksion, çfarë do vini re? Është që ne do të dali një faqe koleksion me këto produkte të cilat ne kemi përzgjedhur. Tani pse vlen kjo? Kjo vlen në momentin që neve duam ti drejtojmë
këto blerësit tanë le themi në një koleksion produktesh specifik. Pra, nëse dua të krijoj një koleksion për trajnime online, mund ta krijoj, nëse dua të krijoj një koleksion për produktet sezonit, mund ta krijoj e më radhë më radhë. Pra, rastet dhe ato specifikat e ndryshme ndryshojnë nga dyqani në dyqan, okay? Kështu që, pra, çka kemi bërë deri tani? Kemi krijuar një dyqan online, kemi modifikuar pamjen, kemi krijuar produktet, edhe kemi modifikuar edhe kemi krijuar dhe një koleksion. Tani, nëse unë shkoj tek faqja ime kryesore në këtë rast, që është kjo faqja, shikoj çfarë do ndodhi tani. Pra, neve nga që këtu ishte automatikisht e lidhur ai koleksioni nëse e mbani mend homepage që unë e bëra delete. Tani, ajo çfarë dua unë të ndodhi në këtë rast është që këtu tek faqja kryesore të dari pikrisht ky koleksion që unë sapo krijova. Atëherë, si do ta bëj këtë gjë? Do rikthehem te dyqani im online, do shkoj tek online store, do shkoj tek themes dhe do bëj pra customize theme në të njëjtën mënyrë siç bëra radhës së kaluar që ju tregova. Pra, atëherë ja ku dolem këtu dhe do klikoj tek ky opsioni produktet cilësuara që është ky koleksioni këtu që shihni dhe tani po ta shihni në këtë moment aktualisht ndërkohë që po kemi ekranin këtu nuk është i përzgjedhur një koleksion dhe prandaj aktualisht nuk shfaqet asnjë produkt këtu. Okej? Pra unë dua të zgjedh një koleksion, atëherë çfarë do bëj? Do klikoj këtu produkte të vetmin koleksion që kam opsional për momentin dhe siç e shihni u auto shtua lista e produkteve që ne kemi në dispozicion. Okej? Tani çfarë mund bëj unë këtu, me që unë pas kam vetëm dy produkte në dispozicion, që mos më ngjaj keq kjo këtu, unë e zvogloj këtë dhe them unë dua vetëm dy produkte të shfaqen këtu. Okej? Dhe ja ku e modifikova dhe faqja ime tani ka marr një pamje dhe një mënyrë konkrete, pra ka marr një logjik konkrete, domethënë e cila mund të përdoret për të shitur. Okej? Pra, nëse teknikisht një person shkon te ky link, edhe nëse unë se kam lidhur akoma, më falni. Pra, edhe nëse unë se kam lidhur akoma domenin për katës, nëse një person shkon te ky link, aktualisht do t'i shohë këto informacione që unë kam publikuar këtu në këtë rast, okay? Kështu që atëherë për ta mbyllur këtë video dhe për të kaluar te video tjetër, në videon tjetër dua të flas për si të ndryshojmë menun konkretisht të dyqanit ton online, që është kjo pjesa sipër këtu, okay? Dhe do vazhdojmë pak prap me disa modifikime të tjera me dizajnin e faqes, okay? Për këtë video mirupafshim, shihemi në videon tjetër. Ciao. Erdhët në pjesën e katërt të bie të këtij trajnimi. Atëherë tani në këtë video dua të kalojmë shpejt pak a shumë se si të modifikojmë konkretisht menun këtu të dyqani online dhe pasaj se si të vazhdojmë me disa konfigurime të tjera të dizajnit dhe të themes. Atëherë pa humbur kohë, rikthehemi te dyqani jon online dhe çfarë do bëjmë? Do shkojmë tek admini, pra te dashboardi kryesor dhe do shkojmë tek online store, pra te kjo menuja që shihni këtu, tek online store dhe do klikojmë këtë menu që quhet navigation, okay? Tani konkretisht, çfarë shihni këtu në këtë momente? Dhe nëse mundemi ta zvoglojmë pak foton time, videon time. Atëherë çfarë shihni këtu në këtë momente është që kemi dy menu kryesore, okay? Normalisht ne mund të krijojmë sa menu të duam dhe mund të lidhim këto menu me linqet për katës. Çfarë janë menut? Menut janë kur un klikoj këtu, pra kjo për shembull është një menu. Okej? Okay? Pra kjo menuja specifike ka disa linke brenda, ka faqe kryesore, ka trajnime, ka artikuj, ka shërbime kontakte dhe gjithë secila prej këtyre është e lidhur me një seksion për katës të dyqanit tim online. Qofse klikoj artikuj, më dalin artikujin, qofse klikoj trajnime, më dalin trajnime e më radh. Kështu që çfarë mund të bëj un për të modifikuar këtë menun time këtu tek dyqani që sapo krijova? Atëre, fillojmë duke modifikuar këtë menun ekzistente që shihni këtu, që thot main menu. Tani, nëse un klikoj këtu te main menu, do shihni që kemi dy linqe aktualisht, që është home dhe katalog, okay? Që janë këto linqet që ju shihni në këtë moment edhe këtu sipër të dyqanit online, pra home dhe katalog. Tani çfarë të bëjmë? E para njëherë të ndryshojmë emrin, ta vendosim në shqip në këtë rast, themi faqja kryesore
kryesore, okay? Dhe po ta shifni, pra faqja kryesore në këtë rast është e lidhur me homepage. Pra homepage, nëse un klikoj tek homepage, ajo automatikisht do më çojë te faqja e parë e dyqanit ton online. Kësaj thjesht jam duke ndryshuar emrin. Ndërsa katalogu, po ta shifni këtu, katalogu që un do t'ja vendos emrin të gjitha trajnimet, ose ta vendosim trajnimet, okay? Pra unë dhe vendosë emrin të gjitha trajnimet, katalogu në këtë rast është i lidhur me linkun All Products. I japim Apply Changes dhe po të jap Save kësaj tani në këtë moment, ajo që ju do vini re është që këto menut nau, sapo nau updateuan. Tani unë dua, le të themi, dua të shtoj një menut të tretë për dyqanin tim online që të jetë lidhur me blogun. Tani unë blogun këtu nuk e kam shfaq fare te ky dyqani që online që sapo kam krijuar, megjithatë un po e krijoj një opsion dhe do them këtu artikuj. Okej, okay, pra le të themi që dua të krijoj një seksion për artikuj. Dhe po ta shihni këtu, okej, okay, po të shihni tek lista që na ofron Shopify, ne mund ta linkojmë këtë menu me gjëra të ndryshme. Për shembull, mund ta linkojmë me searchin, me kërkimin, mund ta linkojmë me me një koleksion specifik, me një faqe specifike, me një me një blog që kam, apo me një postim blogu specifik, apo me policies që janë këto të dhënat. Tani unë çfarë do klikoj këtu, do klikoj blogs, okay? Dhe unë kam një blog që Shopify e ndërton automatikisht, që është news, okay? Dhe do e klikoj këtë blogun dhe do jap add, okay? Japim add. Dhe janë ku na, okay, e klikova dy herë, pa dashje. Dhe ja ku klikua menuja jonë për kace. Tani, në qofë se unë ja për refresh dyqanit tim online, do vëmë re që na ushtua menuja, dhe nëse unë e klikoj menun, kjo menu do na qoj tek blogu, që në këtë rast është bosh, sepse nuk ka asnjë postim. Kështu që çfarë mund të bëjmë për të shtuar postimet tek, tek blogu jonë, atëherë ne do shkojmë tek, prap tek online store, tek menuja këtu në të majtë, dhe do klikojmë këto menun të që thot blog post. Okay? Dhe tek blog post ne kemi mundësinë të shtojmë një postim blogu konkretisht. Atëherë unë çfarë do bëj këtu, do krijoj një postim blogu dhe do e marr të gatshëm informacionin nga dyqani, nga mfal, nga faqja ime personale, thjesht që të kursejmë kohë. Atëherë unë dua të krijoj një postim, një artikull si puna e këtij. Çfarë do bëjmë? I bëjm copy paste titullit në këtë rast. Okej, okay, marrim copy paste edhe për shkrimin në këtë rast. Okej. Okay. Dhe do ta vendosim visible sepse duam që postimi në fjalë të bëhet. Tani na duhet dhe një imazh për produktin, kështu që t'i jap save këtij imazhit. Okej, okay, t'i japim save këtij imazhit konkretisht, save. Ne vazhdojmë këtu te dyqani on online. Shohim në okay. Dhe e bëra drag and drop dhe ja ku na u updateua dhe tani do t'i jap save. Dhe çfarë do vini re, është këtu në të djathtë kemi kemi disa opsione. E para kemi opsionin se kush e ka publikuar, pra autori, okay, që në këtë rast jam vetëm unë në listën e opsioneve dhe autorët janë gjithmonë userat e Shopify. Në qoftë se ti ke më shumë se një user, më shumë se një person që ka akses te ky dyqan Shopify, ai do dali këtu si autor. Okay? Dhe kemi opsionin tjetër, pra në çfarë blogu do përkasi ky postim që ne sapo bëm. Okay? Pra në çfarë blogu do përkasi ky ky postim blogu, ky artikull që ne sapo postua. Në këtë rast un kam vetëm një blog, pra vetëm një kategori blogu, kështu që në këtë rast do m'dali vetëm kjo. Nëse dua të krijoj një kategori tjetër, duhet klikoj create a new blog dhe të krijoj një blog tjetër. E vetëm arsye pse kjo mund të na duhet është nëse ne kemi disa blogje që duam ti përdorim për qëllime të ndryshme. Për shembull, mund të kemi një blog për teknologjinë, mund të kemi një blog për edukimin, mund të kemi një blog për njoftimet që kanë të bëjnë me biznesin ton, etj, etj. Kjo varet gjithmonë nga rasti përkatës. Kështu që unë e mbarova këtë, i dash save, atëherë mund të kthehem te blog post. Tani për hatër të shpjegimit, unë do bëj do krijoj dhe një do krijoj dhe një postim tjetër blogu, okay? Dhe vazhdojmë, marrim një artikull tjetër nga t'ia vjedhim këtij Lajdi Ferunit një artikull tjetër. Okay. Për juve që po më ndiqni nëpërmjet këtij trajnimi, durojeni pak nëse mundeni dhe humorin tim jo shumë genial herë mbas here.
më vjen dhe mua në një nga këto momentet. Kështu që ok, tani bëm copy paste kësaj. Ok, vazhdojmë, japim save imazhit në këtë rast. Ok, ja krijuam, shkojmë tek upload image. Ok. Zgjedhim imazhin në këtë rast që po bëhet akoma download. Çuditërisht po punohet. Ok, ta bëjmë më mirë me drag and drop. Ok, e bëjmë drag and drop. Ok, ja ku e vendosim dhe imazhin dhe i japim visible, mos harojmë visible. Ok, i japim save. Dhe diçka ta bëjmë 3 që të jemi ta plotësojmë gjithë kuadrin. Ok, e vendosim dhe një të tretë. Ok, ky postim konkretisht ku krijuam, vendosim dhe një të tretë, një postim të tretë. Ok, copy paste tekstin e artikullit në fjalë, visible, save image. Ok, upload. Dhe ja ku jemi, japim save. Dhe tani çfarë do vëmë re, nëse un i jap reload kësaj në këtë rast, ja ku do na dalin të gjitha artikujt që un sapo bora. Okej, okay? Pra nëse i jap reload blogut tim, na dalin 3 artikuj që un sapo i postova. Atëherë, këtu na del kjo menyja news, çfarë mund të bëjmë për ta ndryshuar këtë? Okej, okay? Është shkojmë tek edhe një herë tek blog post dhe të klikojmë opsionin manage blogs. Dhe tek manage blogs të ndryshojmë emrin e blogut ton. Edhe mund t'ja vendosim emrin. Jo të gjitha themet e nxjerrin ato, po disa theme e nxjerrin. Dhe po ta vini re, çfarë do shohim tani është që edhe emri është i blogut është ndryshuar. Dhe në qoftë se unë shkoj te faqja kryesore, tek faqja kryesore, ne do vëmë re që nuk na del blogu këtu gjëkundin, sepse ne nuk e kemi shtuar blogun këtu gjëkundin në faqen tonë kryesore. Del vetëm këtu si menu, dhe tani çfarë dua të bëj un konkretisht është që ta shtoj edhe te faqja ime kryesore blogun që sapo bëra, në mënyrë që edhe faqja ime të ngjaj pak më interaktive, le të themi. Kështu që çfarë do bëjmë konkretisht, shkojmë tek do shkojmë tek themes, pra do shkojmë edhe një herë tek themes, aty ku ishim, ku po modifikohemi, japim edhe një herë customize. Dhe tani çfarë do bëjmë është që do krijojmë një seksion të ri, pra do krijojmë një kategori të re tek faqja kryesore dhe do klikojmë këtu add section. Okej? Okay? Tani, po ta shihni, në momentin që un klikoj add section, çfarë na ndodh është që na dalin një sër opsionesh të ndryshme të cilat ne mund t'i shtojmë ekstra tek kjo faqe jonë kryesore. Dhe të gjitha këto janë opsione të cilat na ndihmojnë ta pasurojmë dhe ta bëjmë faqen tonë më të bukur. E para fare që del është blog post, ajo që ne do vendosim tani. Pastaj kemi një opsion për të shtuar një listë koleksionesh, kemi opsion për të shtuar një listë produktesh specifike, një galeri, imazh me tekst, imazh me tekst overlay, një listë logosh, një slideshow, një produkt specifik, etj. Okay, pra gjitha këto janë opsione që juve mund të futeni ti eksploroni dhe vetë në varësi të rastit specifik. Unë tani po zgjedh blog post dhe po klikoj këtu add. Në momentin që klikova këtë, po ta shihni çfarë bëri Shopify në këtë rast, është na e shfaqe këtu si preview se si do ngjajnë momentin që ne e vendosim këtë. Atëherë unë do jap add kësaj dhe do t'i vendos një emër tjetër, të shkruaj artikuj. Pra siç e shihni këtu në këtë moment, pra artikuj, okay? Dhe mund të vendos edhe se sa dua të shfaq, se sa postime dua të shfaq. Tani unë tre postime kam bën këtë rast, që normalisht nuk ka sens që unë të arris numrin. Pra po e vendos 3, okay? Dhe këtu mund të vendos sa specifika, për shembull trego kush është autori. Pra në këtë rast kjo thotë që është nga Ledi Feruni, trego view all button, pra nëse klikon view all ç'a do ndodhi? Nëse klikon view all është thjesht personi përkatës që do jetë te faqja ime kryesore, do klikoj view all dhe do shohë, do ketë mundësinë të shkojë tek blogu ku janë të gjitha postimet dhe të gjitha artikujt. Okej? Okay? Kështu që un po e lej aktive view all për momentin dhe nëse rikthehem te dyqani im online, do vëre që më janë shtuar
dhe artikujt. Okay? Tani, një gjë tjetër shumë e rëndësishme që ju levërdis ta dini, është që të gjitha këto gjëra, të gjitha këto elemente që ne kemi shtuar te ky dyqan i on online, ne mund të modifikojmë në mënyrë të tillë për të ndryshuar pozicionet, okay? Dhe si bëhet kjo konkretisht? Unë le të kthehemi mbrapa këtu, pra këto janë të gjitha seksionet e pra të gjitha, domethënë copëzat e faqes tonë kryesore online, dhe unë le të themi që unë këto artikuj dua t'i shfaq si për kësaj, okay? Dua që kjo tjetë e fundit fare. Atëherë, çfarë do bëj? Me mouse, do shkoj si për kësaj artikujt, edhe vetëm një gjë që do bëjsh, do e klikoj këtë artikujt, dhe do t'a bëj drag and drop, do t'a bëj drag and drop si për kësaj slideshow, në mënyrë që mua të më dali, okay, si për kësaj slideshow. Dhe po ta vini re, vetë Shopify e bëri modifikimin në mënyrë real time, pra në gjatë kohës që ne po diskutonim, dhe e bëri dhe e çoi si për slideshow. Tani un po e rikthej poshtë sepse më pëlqen më shumë këtu poshtë kësaj. Dhe çfarë do bëjmë për të shohim, kemi dyqanin juaj online për trajnime etj etj. Okej, mua më duket çdo gjë në rregull. Thjesht nëse do doja ta ndryshoja, pra siç e shpjegua, thjesht bëjmë drag and drop, ja. Në këtë rast un vendosa produktet e cilësuara të parat, po e rikthej çdo gjë në pozicionin origjinal. Pra, nëse doni të ndryshoni vendet e këtyre reshtave, e keni në dispozicion duke bërë thjesht një drag and drop. Tani, pjesa e fundit që duhet modifikoj këtu tek template-in në këtë fjalë, në këtë rast, është footer-i, pra është pjesa e fundit, mbyllja e faqes, le të themi në këtë rast. Atëherë, po të vini re këtu, kemi një opsion show payment icons, edhe një herë dua ta rispecifikoj çdo template, çdo theme ka opsionet e veta specifike. Infrastruktura, mënyra se si ndryshohen këto është pak a shumë e njëjta gjë, pra është jo është pak a shumë, por është e njëjta gjë. Thjesht opsionet, disa theme kanë më shumë opsione, disa theme kanë më pak opsione. Nëse ju bleni një theme shumë profesionale, ajo mund të ketë shumë më shumë opsione se sa kaq sa po shihni në këtë momente. Nëse ju bleni një, nëse keni një theme free si kjo që un po ju shtjelloj në këtë rast specifik, atëherë normalisht opsionet janë shumë më pak dhe janë të thjeshta, okay? Tani këtu po ta shihni kam tre opsione të tjera kur klikoj te footer-i, që është quick links, talk about your business dhe newsletter, okay? Në qoftë se te quick links e para un mund të vendos këtu të them menu. Okay, dhe mund ta lidh këtë konkretisht me një menu përkatëse. Unë të aktualisht e kam të lidhur me footer menu. Unë dua ta ndryshoj këtë dhe ta lidh me menun që kisha edhe tek edhe tek header-i, pra tek fillimi i faqes. Ndërkohë, tek menuja tjetër, pra tek talk about your business, kjo është thjesht një text field. Unë them tu ref ref edu X, me që avura emrin EduX në mendjen time, okay? Rreth EduX, okay? Dhe EduX është një platform shitjesh online, e cila mundëson të blini trajnime profesionale me çmime të lëvizshme. Okay? Pra, thjesht vendosa një tekst kot, dhe menuja tret ose pjesa e tret është thjesht një newsletter, pra në këtë rast është abonohuni, do ja ndryshoj emrin newsletter, ta vendos abonohuni. Okej. Dhe kjo në momentin që dikush vendos këtu emailin e vet, ajo shkon automatikisht te customers list e Shopify, që do t'ja shpjegoj më me detaje në videot në vijim. Pra aktualisht kemi 3 seksione këtu tek footer-i, por normalisht mund të shtoj edhe një të katërt nëse dua, për shkak mund të jetë një menu, mund të jetë një tekst, ose mund të jetë një newsletter sign up, po këtë e kam përdorur gja. Atëherë mund të vendosim një tekst, okay? Dhe ja ku na ushtua dhe një kolon tjetër këtu. I ndryshova pak vendin, le ta çojmë këtë këtu. Okay? Në rregull. Edhe këtu mund të vendos diçka tjetër, le të themi informacione pagesa ose dërgesat. Vendosni një informacion. Ju mund të vendosni çfarë do lloj informacioni të keni dëshirë vet. Pra dërgesat për dyqanin, nëse ju prorosisni një produkt në dyqanin ton online, ja u nisim atë brenda orës. Po them kot tani, okay? Dhe i dhar save dhe ja ku e modifikova dhe footerin tim.
Dhe e fundit fare, gjë që dua t'ju tregoj është dua të shkoj te theme settings dhe t'ju shpjegoj pak shkurtimisht këto specifikimet që ju shihni këtu në të djathtë. Atëherë, e para janë ngjyrat. Nëse un klikoj tek ngjyrat, ajo çfarë më lejohet të bëj është të konfiguroj ngjyrat përkatëse të dyqanit tim në këtë rast, okay? Dhe atëherë, po ta shihni, Shopify ndan këto në bazë të kategorive specifike, për shembull kemi tekstin. Okay, teksti është ky. Teksti është ky, teksti është ky. Tekst, të gjitha këto janë tekste, okay? Atëherë, çfarë mund bëj? Edhe këy i ka të ndara headings and links. Headings and links janë linket, këto që shihni këtu, dhe edhe këto, domethënë që janë titujt, okay? Pra un këtyre mund t'i vendos një ngjyrë blu, le të themi, dhe shihni çfarë ndodhi në këtë moment. Vetë ngjyra e këtyre teksteve, e këtyre titujve u ndryshua, okay? Ja dhe këtu e njëjta gjë. Okay, un po e kthej këtë në ngjyrën origjinale. Tani body text, çfarë është body text? Body text janë këto tekstet si puna e këtij që shihni këtu, okay? Pra tekstet që janë ose përshkrimet e produktit, ose përshkrimet e koleksioneve, të gjitha këto ose përshkrimet ose ato tekstet që janë brenda një artikulli të një blog, të një blogu konkretisht. Okay, nëse un dua të bëj një ngjyrë më të errët, kësaj mund të bëj këtë gjë dhe juve do e siç e shihni këtu në ekran. Aktualisht kjo u ndryshuar. Nëse un dua të bëj një ngjyrë më të qelët, mund ta ndryshoj po ashtu. Pra çdo gjë e kam në dorë. Sale price është çmimi i shitjes. Okej, okay, çmimi i shitjes. Po ta shihni, ja ku e shihni është kjo që shihni këtu. Kjo ngjyra që shihni këtu. Nëse un dua ta ndryshoj këtë, ta bëj më të dukshme, un dua le të them që dua të bëj një të kuqe. Okej, okay, se nuk më pëlqen shumë e zbet ajo bluja që u tregova. Okej. Okay. Atëherë ja ku ka mundësinë ta vendosë këtu të kuqe dhe siç e shihni çdo gjë updatohet në kohë reale. Vazhdojmë te pjesa tjetër, te butonat. Atëherë t'i japim save kësaj. Butonat janë çdo buton që ne kemi brenda faqes tonë. Buton për shembull është shton në sport, blej tani. Këto janë, ja, këto të dyja, këto janë butona. Përveç buy it now zakonisht del si buton më vete. Tani nëse un dua ta ndryshoj shton në sport, atëherë edhe buy it now çfarë do bëjmë konkretisht? Do t'i japim, atëherë në këtë rast specifik e ndryshokas, pra gjithmonë varet nga themja, në ca theme nuk e ndryshon këtë, në ca theme e ndryshon. Pra, ndryshova ngjyrën e butonit, unë dua ta bëj, tani, unë kam dëgjuar që butonat që janë blu, zakonisht kanë pak më shumë efekt, kjo është një nga statistikat që është diskutueshme, normalisht, se asnjëherë nuk ka, asnjëherë nuk mund dalësh në konkluzion fix, po unë po e vëj blu për momentin. Dhe, qëfar mund bëj? Primary labels, shofim qa bën kjo. Okej, okay, kjo është thjesht teksti në këtë rast. Okej, okay, dhe në disa raste, se varet gjithmonë nga, dhe unë po ndryshoj, secondary label and borders, është kjo pjesa kur i hypën si për butonet, se si në gjanë. Pra në këtë rast, unë momentin që i shkoj si për e bëra blu më të erët, më nërë që ajo të ketë një loj diferencimi. Okay, dhe po të shkojmë të faqja kryesore dhe të shofim atë pjesën view all, që ishte tek postimet e blogut që unë bëra para prakisht, edhe ajo do vini re që është këthyver dhe është ndryshuar dhe është bërë në blu. Okay, tani form fields, vazhdojmë të form fields. Form fields janë ngjyrat si puna e kësaj, kjo është një form, okay? Dhe po të shkojmë të faqja kryesore, okay? Shkojmë se faqja kryesore, ja dhe butoni që thamë që do ndryshoj, që është bërë blu në këtë rast. Atëherë colors edhe njëherë, pra form fields, unë dua ta bëj këtë të kuqe, shife që ndryshon, ndryshon tekstin në këtë rast, borderin, pra kornizën, unë dua t'ja bëj po ashtu të kuqe, ja ndryshon dhe kjo, backgroundin dua t'ja bëj zi, po them kot, okay? Pra shife që ndodhë, në momentin që unë i bëj këto ndryshime, ndryshojnë automatikisht edhe tek faqja jonë në këtë rast. Image overlays janë kur shkon sipër, pra kjo që shihni këtu quhet një image overlay. Page, pra borders and line, backgroundi ishte ajo që ndryshon rast kaluar. Okej? Okay? Pra këto janë ngjyrat dhe juva ngjyrat mund të eksperimentoni me ngjyrat, provoni vetë edhe të shihni çfarë ju pëlqen, çfarë nuk ju pëlqen, shihni se si hecën dyqanin në bazë të testimeve të ndryshme që u bëni. Nëse shkoj te typography do vim re që kam lojnë e fontet që unë përdor të faqa ime konkrete. Tani, unë këtu, të kjo faqe konkrete,
Për headings and buttons, headings and buttons ishin këto, ok, butonat edhe këto titujt. Për headings and buttons, unë kam përdor këtë fontën që quhet WorkSense. Atëherë unë dua ta ndryshoj këtë. Atëherë çfarë bëjmë? Vendosim një tjetër tekst, le të themi antik olive, shohim çfarë do ndodhi. Hop, ja ku na u ndryshua teksti, pra shife, çdo gjë ndryshoi. Le të vendosim një tjetër, duam këtë Arimo. Diçka më e pastër. Okej, kjo më pëlqen çiksi më shumë. Shohim një tjetër. Load more. Shohim çana ofron Shopify si opsion. Okej, kemi ndoshta kjo basic commercial, mund të jetë një opsion. S'po na shfaqen shpejt këto. Vali, mund të përdorim këtë për shembull. Kjo duket e pastër. Shohim çfarë ndodhi. Okej. Le të themi që do zgjedh këtë typography, okej? Tek teksti pasaj është teksti që tham, pra kjo pjesa këtu. Çfarë ti bëjmë kësaj? Mund vendosim diçka tjetër, për shembull vendosim të që mua më duket okej. Nuk ngjan dhe aq keq. Nuk ngjan dhe aq keq. Ose mund të përdorim një Helvetica, që është një nga tekstet më të përdorura, një nga fontet më të njohura dhe më të përdorura në web. Japim select, japim save dhe ja ku ndryshuam dhe typografin, ja ku ndryshuam dhe fontet. Te social media konkretisht mund të vendosim linqet e social medias tonë, për shembull qofse linku i Facebookut është facebook.com/lajdiferuni, unë mund ta linkoj këtë këtu. Nëse kam një Instagram, mund ta vendos Instagram ose ja bëjmë copy paste, mund ta vendos dhe këtë, edhe këtu lajdiferuni. Dhe nëse e bëj këtë gjë, më thën po të vini re këtu, themja në këtë moment na shtoj dy linqe këtu poshtë që shihni këtu, që janë social media icons. Dhe në momentin që dikush klikon te këto linqe, automatikisht do ridrejtohet tek social media jon. Më poshtë kemi fav icon, e cila çfarë bën konkretisht është që ndryshon këtë ikonën që ju shihni këtu sipër. Okej? Okay? Pra siç ka Shopify këtë ikonën këtu, edhe ju mund ndryshoni të njëjtën ikon. Pra siç ka mund këtë LF këtu që shihni tek Lajdiferuni, edhe juve mund ndryshoni të njëjtën ikon. E rëndësishme është kur ndryshoni fav icon, ta keni mundësinë të imazhi përkatës të jetë në PNG me background transparent, kjo është e mira, dhe edhe të ketë për masa katrore, pra të jetë e barabart në gjatësi dhe në gjerësi, okay? Në këtë rast nuk po zgjedh gjë. Checkout i pasaj është modifikimi specifik i faqes checkoutit, faqja checkoutit, faqja arkëtimit, faqja ku njerëzit shkojnë dhe blejnë, okay? Këtë mund të mos ta modifikoni fare, nuk është shumë e domosdoshme, por për shembull gjëja që kryesore që ju duhet dini këtu është që nëse kur klienti shkon tek faqja juaj e blerjes dhe ju doni të vendosni aty logon tuaj, atëherë ju mund të uploadoni logon konkretisht këtu. Pra unë kam zgjedhë këtë logo, le të themi, dhe unë e zgjodha dhe e vendosë edhe këtu në këtë rast. Dhe keni dhe disa opsionet të tjera që mund i vendosni, mund ta bëni checkout-in pak më specifik, mund vendosni një banner të checkout-i etj. Mund ndryshoni llojin e fontit dhe pak ngjyra që na jep si opsion në këtë rast. Kjo theme specifike. Okej? Okay? Pra, kjo ishte e gjithë logjika pak a shumë që juve ju duhej, pra ju e pat konkretisht live se si ne krijuam një dyqan online. Tani tjetër gjë që unë dua t'ju tregoj është ku mund të gjeni theme edhe më profesionale, pra edhe themet e thjeshta dhe falas mund t'i modifikoni në mënyrë të mirë, siç kam bërë unë për shembull në rastin e Lajdiferunit që shihni në këtë rast. Pra gjithë vetëm pak fantazi ju duhet dhe vetëm pak dizajn i mirë nëpërmjet faqes si puna Canvas për ta bërë dyqanin të ngjajë sa më bukur. Tani pra çfarë dua t'ju tregoj, siç e thash, është dua t'ju tregoj se si të merrni theme të cilat mund të jenë me pagesë ose pak më të avancuara. Dhe po të shifni këtu, pra rikthehemi tek faqja themes. Një opsion është Shopify Theme Store, që po ta klikoj, do më ridrejtoj tek dyqani specifik i Shopify ku ndodhen të gjitha themet dhe këtu kemi të gjitha opsionet, qoftë edhe ato me falas, qoftë edhe ato me pagesë. Pra, siç e shihni, ja kam një rast si puna e kësaj Motion, që kushton $180
Okay? Dhe normalisht është e përshtatshme, pra përshtatet në bazë të dizajnit, pra përshtatet në bazë të mobile-it apo desktop-it, pra është responsive si faqe dhe ka opsione të ndryshme, pra siç e shihni këtu, këto janë theme features, ka animated content, ka design and visual storytelling. Mund të klikoj këtë opsionin këtu që është view demo për të parë një opsion, një demo të këtij, të kësaj faqe specifike. Pra nëse e klikoj këtë, shifet çfarë shohim? Shohim një template, pra shohim një design të këtij template-i. Dhe normalisht kam dhe opsionin këtu try theme, që po ta klikoj këtë, kjo më krijon një template tek dyqani im konkretisht për ta parë se si ngjan me produktin tim specifik. Pra kjo theme, me sa po shoh, ka jo pak features, okay? Ka goxha features, ka goxha cilësime, ka goxha opsione. Për shembull, pas ka edhe opsionin për të vendosur produkte me animim, që është një, jo, më fal. Pas ka opsionin për të vendosur produkte me video, që është një feature e re që sapo e ka shtuar Shopify dhe nuk e ofron për shumë produkte të ndryshme. Kjo është fantastike. Kemi dashur shumë kohë, e kemi pritur prej shumë kohësh këtë gjë. Megjithatë, kjo ka një të keqe që e ngarkon pak faqen, kështu që duhet ta keni parasysh dhe këtë gjë. Pjesa tjetër, ja, kemi këtu description, kemi journal, kemi Instagram, kemi heart, pra në këtë rast kemi heartën, e tjerë, e tjerë. Pra kemi gjitha këto opsione që na i ofron ky sisteme dhe ky theme në këtë rast kushton 180 dollar. Tani, si kjo ka shumë theme në dyqanin e Shopify konkretisht, ama personalisht unë nuk ju rekomandoj domosdoshmërisht Shopify-n, pra dyqanin e Shopify-t për të parë theme të ndryshme, por ju rekomandoj në të kundërt, do të thonë ju rekomandoj një resurs tjetër që i ka themet edhe më të avancuara ndoshta se këto që ofrohet Shopify, që janë shumë të mira dhe janë 100% të ndërlidhura me Shopify, por janë pak të shtrenjta. Një opsion tjetër që ju jap për të bler kështu theme profesionale është ThemeForest.net. Dhe ThemeForest.net është jashtë Shopify, pra nuk është edhitur me Shopify, po juve mund të blini këtu template, ti uploadoni tek dyqani juaj Shopify dhe ti modifikoni po ashtu. Ajo çfarë duhet bëni është duhet shkoni tek kategoria e-commerce, pra këtu tek e-commerce dhe duhet zgjidhni konkretisht Shopify tek lista dhe do shifni një listë me shumë theme të ndryshme, të cilat kanë përgjithsisht çmime diku te 50 deri në 60 dollar. Okej, okay? Pra nëse un klikoj një nga këto themet, marrim Ela për shembull si theme. Dhe po t'ja preview, pra live preview, të shofim një demo konkretisht të kësaj themes, do vëjmë re, okay, kjo nuk është demo, atër, të shofim demo, duha të shofim demo në kësaj, okay, marim këtë demo, e mira e këtyre themeve që gjeni në ThemeForest është që kanë 1000 variacione, kanë shumë variacione të ndryshme, të cilat mund t'i përdorni për të krijuar një dyqan super, super profesional, pra kjo është një variacion, me sa duket i kësaj theme, goxha profesional, ka të gjitha konfigurimet, ka ngjyrat, ka pothuajse çdo lloj gjëje që juve ju intereson për dyqanin tuaj online. Okej? Okay? E keqja e këtyre themeve është që për një fillestar, në momentin që uploadoni themin tek faqja juaj, do mund të hutoheni pak në momentin fillestar sepse do të shihni që kanë shumë më shumë opsione se sa themet tipike të Shopify-t, kështu që mund të ngatrojeni pak dhe mund t'ju duhet disa orë ose një ditë për t'ja marrë pak dorën atyre opsioneve që ofron themja në fjalë. Okej? Okay? Kështu që keni është diçka për t'u patur parasysh. Por ajo çfarë ju duhet të dini në këtë moment është thjesht që tek ThemeForest.net ju mund të futeni dhe të zgjidhni të gjitha këto theme të ndryshme që shihni këtu. Gjëja e parë që ju sugjeroj është gjithmonë testojeni themet që në mënyrë që të kuptoni a janë përshtatshme për rastin tuaj konkret apo jo. Testojeni themet edhe në mobile edhe në desktop, pra testojeni si ngjan në mobile, sepse mos harroni në fund të ditës mbi përqindja më e madhe e klientëve vijnë nga mobile në ditët e sotme, nga celulari, kështu që është një detaj që është shumë i rëndësishëm për të kuptuar.
Duke e thënë këtë gjë, po e mbyll këtë pjesën e template-eve dhe këtë video konkrete për të vazhduar një video tjetër dhe për të vazhduar me Shopify dhe me të gjitha opsionet që Shopify na ofron. Shihemi në video tjetër, miropafshim. Mirë se erdhët në pjesën e 5 të këtij moduli për krijimin e një dyqani online. Tani në këtë pjesë të trajnimit ton do mësojmë për si të lidhim konkretisht domenin e këtij dyqani online. Pra, siç kam unë këtë në këtë rast lajdiferuli.com ose play.card, këto janë domene. Pra, këto janë emrat për katës. Pa një domain, normalisht nuk mund të bëjmë një dyqan serioz, sepse o sigurisht normalisht e kemi si opsion të shesim edhe direkt nëpërmjet saj emër mbi emër, pra si e keni vendosur emrin e dyqanit pikmyshopify.com, ekziston si mundësi, por realisht nuk ja u sugjeroj sepse është shumë e limituar, kështu që normalisht nëse duam të jemi profesionalë, nëse duam të kemi sukses, bëjmë diçka serioze, duhet të kemi domenin ton personal. Atëherë, gjë e parë, para se të lidhim domenin me dyqanin ton Shopify, është që duhet blejmë një domain, okay? Kështu që kemi dy opsione këtu. Opsioni i parë është ta blejmë dy domenin direkt nga Shopify, dhe opsioni i dytë është ta blejmë atë domain nga jashtë Shopify-t dhe ta lidhim nëpërmjet një konfigurimi specifik që do t'ja tregoj konkretisht në këtë video se si mund ta bësh. Atëre, nëse unë klikoj add domain, pra mund ta klikoj edhe një herë, mund ta klikoj direkt nga home page, pra add domain, ose mund të shkoj tek online store dhe të klikoj këtë menu këtu që quhet domains, okay? Dhe çfarë mund të bëj konkretisht është tek domains, pra kam këtë emër aktualisht, këtu kam disa opsione. Opsioni i parë është connect existing domain, që është ky opsioni që shihni në këtë moment këtu sipër. Opsioni dytë është transfer domain, okay? Çfarë do të thotë kjo? Kjo shërben për rastet kur ne kemi një domain në një platform tjetër, po duam që pronësinë e domenit ta kalojmë tek Shopify, pra ta mbajmë dhe ta menaxhojmë nëpërmjet Shopify. Personalisht unë nuk e sugjeroj këtë gjë, preferoj gjithmonë domenin ta mbaj jashtë Shopify, se nesër pas nesër mund dua ta mbyll këtë dyqan dhe nuk dua që domeni specifik të jetë i lidhur dhe të jetë direkt brenda këtij dyqani Shopify, kështu që un personalisht gjithmonë i mbaj domenet jashtë Shopify dhe thjesht i bëj ato connect dhe i ndërlidh nëpërmjet kësaj këtij opsioni këtu, që do t'ja tregoj si bëhet, që quhet connect existing domain. Dhe opsioni i tretë është kjo që tham, pra që mund ta blejmë direkt buy new domain, dhe nëse klikoj buy new domain mund ta blej atë domain direkt nëpërmjet Shopify. Le të themi që un dua të blej domenin trajnimeonline.com, shohim çana del, ana shohim ana del e lirë në radhë parë, thot nuk është e lirë. Atëherë trajnimeshqiptare.com, shohim ana është e lirë. Okej, pra kjo që ka e lirë, pra dhe siç e shihni na del opsioni këtu buy. Tani tjetër gjë, për shembull në Shopify është pak më e shtrenjtë blerja një domeni krahasuar me vende tjera që unë do t'ju sugjeroj, kështu që në këtë rast, pra ju mund ta bleni, mund vendosni dhënat e kartës tuaj kreditit dhe të bëni dhe lidhja bëhet automatikisht me dyqanin, ju nuk keni nevojë të bëni asgjë. Unë dua t'ju tregoj opsionin tjetër që është connect existing domain. Po përpara se të bëjmë një connect një existing domain, ajo çfarë duhet bëjmë konkretisht është që të shkojmë dhe të blejmë një të tillë. Okej? Okay? Tani për të gjitha domenet me prapashtesa ndërkombëtare, pra .com, .net, .org, e më radh, un kam një faqe që preferoj që quhet namecheap.com. Personalisht të gjitha domenet e mia i regjistrojnë nëpërmjet Namecheap. Për shumë arsye, sepse Namecheap, domethënë, është një kompani shumë e vjetër e cila ka goxha prezencë në treg dhe mbi gjitha i ka çmimet shumë të lira. Duke qenë se unë blej shumë domene, përgjithsisht më intereson që një domain ta marr nëpërmjet Namecheap-it. Për shembull, nëse unë dua një domain të ri, themi trajnime shqiptare, japim search, shohim çfarë do na dalë. Ajo çfarë do vëmë re është që këtu do na dalë një listë e madhe me lloj-lloj trajnimesh, të cilat i kemi si opsion. Okay. Shohim ç'a opsionesh kemi të lira, pra .com është e lirë dhe pra e shihni vetë diferencën, besoj. Pra këtu tek Namecheap-i një domain na kushton $8.88 në vit, ndërsa te Shopify kushtonte $14 në vit, kështu që na bie në lavdërisë shumë më shumë ta marrim domain direkt nëpërmjet Namecheap-it, sesa ta marrim
në Shopify. Keni dhe domene super të lira, si puna e .club, që mund ta bleni me 1.47 dollar në vit, të paktën për vitin e parë, dhe pastaj vitin tjetër mund të jetë pak më e shtrenjtë, nuk jam i sigurt. .best, një tjetër që shumë e lirë. .co, kemi .shop që çeka 2.88 dollar në vit. Pra këto domene janë shumë të mira nëse doni të bëni diçka me buxhet sa më të ulët jetë e mundur, okay? Po gjithsesi për shumicën e rasteve një buxhet, pra të paguash një 10 dollarsh në vit për një domain nuk është thuajse asgjë, është një diçka që është e përballueshme pothuajse për të gjithë, okay? Kështu që kjo është logjika e pjesës së domenit. Në momentin që ne blejmë një domain, normalisht do kemi atëherë futem të një nga akantët e mija, shofim që kemi, okej, okay. Më prisni një moment, deri sa të bëja autorizimin, sepse duhet a bëja autorizimin në përmjet, kam bërë double authentication, si që shihni, duhet bëja autorizimin në përmjet aplikacionit tim, atërë gjim një chip, okej, okay. Pra duhet aprovoj loginin direkt nga aplikacionin Namecheap-it. Ok, u aprovua. Futemi tek lista e domeneve që kam tek ky account. Dhe të shofim konkretisht çfarë kemi. Ok, atëherë, të vëmë re këtu. Pra, unë kam disa opcione këtu. Ok, kam disa domenia dhe ajo çfarë dua të bëj është të marr këto domene, të marr një prej këtyre domenëve, okay? Le të themi për shembull dua të lidh këtë domenin Nail the Craft. Do të jap manage këtij domenit, okay? Keni parasysh diçka që të gjitha këto platforma si puna e Namecheap-it kanë ato konfigurime të përkatëse. Logjika e konfigurimit është e njëjta tek të gjitha, por ama mënyra dhe user interface-i, pra ajo pamje që ju shifni në këto momente ndryshon nga njëra dhe tjetra, që mund të duhet pak sa ta kuptoni se si funksionon tamam. Ajo çfarë do bëjmë në këtë rast është që do shkoj tek Advanced DNS, okay? Sepse këtu do bëj ndërlidhjen me domenin përkatës me Shopify, dhe ajo çfarë do ndryshoj unë janë pikërisht këto informacionet që ju shihni këtu. Mund t'ju duket e komplikuar në pamje të parë nëse nuk e keni bërë më përpara këtë gjë, po më besoni është shumë e thjeshtë, do vetëm 2 minuta punë. Kështu që mos u friksoni nga kjo gjë, sepse do t'ja shpjegoj unë tani tamam se si funksionon. Atëherë çfarë do bëjmë konkretisht është unë dua të lidh domenin nailthecraft.com. Okay, dhe i jap next, pra mbasi klikova connect existing domain. Dhe kjo, shiko çfarë thot, e ka automatikisht e ka kuptuar që domeni im është hostuar tek Namecheap-i. Dhe çfarë thot view Namecheap instructions. Instruksionet janë të njëjta në fakt për të gjitha këto providerat, por gjithsesi kjo më thot se çfarë duhet të bëj. Më thënë në varësi të vendit ku kam bler domenin, okay? Pra për Namecheap-in kjo thot po të zbresim këtu poshtë, tregon çfarë duhet bësh, shko këtu, shko atje, bëj këtë, bëj atë. Neve na duhen vetëm këto dy konfigurime që shihni këtu, që është një është IP adresa, pra ku do drejtohet ky domain, dhe e dyta është ku do drejtohet www-ja që bëhet nëpërmjet diçka që quhet CNA. Juve nuk ju duhet ta dini eksaktësisht çfarë bën gjithsesila prej këtyre, vetëm ajo gjë që ju duhet të dini për momentin është se si ta bëni lidhjen. Kështu që marrim, bëjmë copy paste pjesën e parë, që është kjo 23227-3832, japim copy këtu dhe do shkojmë tek faqja tek Namecheap-i. Dhe çfarë do bëjmë këtu? Do t'i fshi këto të dyja që janë të vendosura aktualisht këtu tek Shopify, tek kjo Namecheap-i. Dhe tani që nuk kam asnjë rekord këtu, një moment, nuk e di pse nuk më fshin. Ta bëjmë edhe një herë. Okej, okay, iku njëra. Okej, okay, kjo që ka çuditshme, nuk po më fshin. Nëse un po bëj këtë gjën tjetër, po shtoj një add new record. Okej. Okay,
Dhe çfarë do bëj tani në këtë moment që të vendos këtë IP-n që sapo kopjova, do zgjedh këtë opsionin këtu që quhet A Record, okay? A Record. Do klikoj këtë, këtu te host do vendos një at dhe këtu te IP adresa do bëj paste kodin, këtë numrin që sapo mora, okay? Pra kjo është thjesht një adresë IP ku i themi namechipit që shiko, këtë domain specific që është kjo Nail the Craft, merë dhe vendose dhe drejtohe drejt këtij dyqani Shopify që ne sapo vendosëm. Këtë po e leja automatike për momentin, mund ta vendos edhe një minutë, do të thënë që të kaloj sa më shpejt ti të mundur, po nuk do e sugjeroja ta lini automatike. Unë e vëj një minutë zakonisht dhe pasaj e kthej në automatike. Dhe do ndryshojmë dhe CNAME-in. CNAME-in, pra, çfarë në gjuhë shqip, çfarë do të thotë kjo? Është që këtë si thua, para shtesën www, ku do ta çojmë? Okej? Okay? Pra kur dikush klikon www.naildthecraft.com në këtë rast, ku do shkoj? Okej? Okay? Pra do shkoj te Namecheap-i apo do shkoj te Shopify? Kështu që për ta lidhur edhe www-n tek Shopify konkretisht, ne do bëjmë copy paste këtë konfigurimin që shohim këtu, që është kjo shop.myshopify.com. Do e vendosim këtu. Po e vendos dhe këtë një minutë për momentin. Po jap save të dyjave, pra save all changes, dhe ja ku e bëra modifikimin për katës, për këtë domain. Dhe çfarë do vini re, tani në qoftë se kjo e ka marrë shpejt, keni parasysh që kur bëhet një ndryshim i këtij tipi, zakonisht mund të doj edhe deri në një orë, në raste të caktuara mund të doj edhe deri 24 orë, shumë rrallë do ka gjatë, por shumicën e rasteve, do të thënë, mbaron punë shpejt, shumicën e rasteve mbaron brenda një ore ky i gjithë ky konfigurimi. Se mendoheni pak, çfarë po ndodh, është po i themi një domeni, shiko, ti si domain, do të thënë, në gjithë botën duhet të kesh këto konfigurime. Kështu që në një herë do pa kohë që të ndodhi kjo gjë. Tani në qoftë se unë kthehem këtu te dyqani im konkret dhe tek konfigurimi që sapo bora që ishte Nail the Craft dhe klikoj këtë opsionin këtu që thot Verify Connection, tani do shohim a na është bërë konkretisht lidhja apo jo. Nëse lidhja ka marrë dhe është bërë ndryshimi tek që un kam vendosur te Namecheap-i, do vëmë re që Shopify automatikisht do ta ndërlidhë këtë domain me dyqanin ton konkret që kemi në këtë momente. Dhe me sa shoh është bërë lidhja, prandaj dhe neve, siç e shihni në këtë rast, ja ku na u lidh domeni nailthecraft.com dhe në këtë rast thot connected dhe ndërkohë është duke bërë SSL-ja gati. Çfarë është SSL-ja? SSL-ja është një certifikat sigurie dhe është një mënyrë enkriptimi që një person që vjen nga jashtë, kur futet te dyqani juaj, mos ketë mundësinë të le të themi t'ju sulmoj apo të marrë dhëna specifike që ai mund të doj. Pra çdo gjë në dyqanin tuaj është enkriptuar dhe kjo është edhe prapë një nga të mirat e Shopify që ja u siguron të gjitha gjërat që nga siguria, hosting, server, çdo lloj gjëje të gatshme në mënyrë që ju mos ta vrisni mendjen për asgjë. Pra kjo SSL-ja është praktikisht kjo që shihni juve këtu, që është connection is secure. Okej, okay? Që e keni parë si pikë jeshile në shumicat e faqeve. Okej? Okay? Pra në këtë rast ja dolëm, na u lidh dyqani dhe unë nëse shkoj aktualisht tek ky dyqan konkret, pra tek ky domain konkret, nailthecraft.com. Okej, okay? Çfarë do vëmë re në këtë rast është që kjo domaini na është lidhur me dyqanin ton për katës. Tani arsyeja pse ju po e shihni këtë gjë, këtë mesazh, pra këtë faqe specifikisht dhe nuk po shihni atë që unë para pa ta bërë gati deri tani, është sepse neve kemi bërë diçka që gjatë gjithë kohës që kemi bërë këto video e kemi vënë si mesazh kur kemi shkuar dhe ka qenë ajo që dyqani jon është i mbrojtur me një password. Tani çfarë ndodh? Pse është ky passwordi? Pra pse ekziston kjo faqe? Kjo ekziston si faqe për të gjithë juve që doni të bëni dyqanin tuaj, pra doni të përgatisni dyqanin tuaj, po ndërkohë dhe jeni ta bëni gjithë punën, po ndërkohë nuk doni që të jetë akoma e gatshme në publik. Pra, ishit duke e bërë gati faqen dhe doni që faqja juaj të ketë një password dhe juve të futeni tek faqja juaj me një password specifik në mënyrë që personat që vinë nga jashtë mos ta shohin se çfarë jeni duke bërë. Tani le të themi që un jam gati dhe dua ta lançoj dyqanin tim. Do shkoj tek Shopify. Okej? Okay? Do shkoj tek online store
Do klikoj këtë menu këtu që quhet Preferences, dhe tek Preferences kemi një opcion këtu që thot Enable Password. Tani, problemi që kemi këtu në këtë moment është kjo, që thot që ta bëni disable passwordin, juve duhet të zgjidhni një plan, okay? Pra duhet të zgjidhni një plan. Dhe plani është plani i pagesës, pra lloji i pagesës që ju doni të zgjidhni për dyqanin tuaj online. Nëse unë klikoj te kjo pick a plan, atëherë shiko çfarë thot kjo këtu aktualisht, thot pick a plan to use when your free trial ends. Pra, në momentin që do mbaroj kjo prova me 14 ditë që na ofron Shopify, çfarë do na dalë, ne duhet zgjedhim një nga këto plane specifike për të aksesuar dyqanin tonë online, okay? Kështu që unë çfarë duhet bëj në këtë moment është duhet zgjedh njërin prej këtyre planeve. Tani, për shumicën prej jush, që sapo po nisni dhe madje për shumicën në përgjithësi, plani i mjaftueshëm është ky që kushton $29 në muaj. Sepse këy me $79 muaj është për persona më specifik që duan gjëra më të avancuara. Diferencuesi kryesor midis këtyre planeve janë 1% e transaksionet, okay? Pra kjo 2% transaction fee, pra nëse me planin bazik, pra me këtë me $29 në muaj, çfarë bën Shopify? Shopify konkretisht ne na merr për çdo transaksion na merr 2% të xhirosin e bëjmë të dyqanit ton, na e chargjon mbi këtë vlerë $29. Pra do jetë vlerë $29 plus do jetë 2% e xhirosin e do bëjmë. Kjo 2% që nuk llogaritet tek rastet ku ju përdorni cash on delivery. Okay? Pra kur ju përdorni plane me cash on delivery, pra me cash, pra jo me karta, kjo Shopify nuk ja omer këtë 2%. Dhe kemi opsionin që kemi 2 staff accounts, pra mund të jenë vetëm 2 veta me 2 usera të ndryshëm që mund ta menaxhojnë dyqanin dhe mund të ketë 4 locations, kjo vlen nëse keni doni të shisni edhe në person sepse Shopify ju jep dhe një infrastrukturë për të shitur në person, okay? Dhe rasti me $79 në muaj është kjo përqindja e transaksionit bjen 1%, mund të kemi 5 staff accounts, 5 locations dhe kemi dhe rastin me $300 në muaj që po thuj se asë njëri nga juve nuk do ta zgjedhë në i herë, që thjesht kjo përqindja transakcionit bjen në 0.5%. Tani, të gjitha këto ndryshojnë, për shumë, në qofë se ne duham të shesim me karta në Tre Global, atëherë dhe përdorim Shopify Payments, që quhet, pra Shopify Payments, në përmjet Shopify Payments, neve kemi mundësin të anullojmë fare këtë transaction fee dhe të mbahet të quhet vetëm transaction fee-a e kartave për kace. Mos u ndalni shumë të kjo pjesë se do t'ja u sqaroj në një moment tjetër, tani në qoftë se unë zgjedh choose this plan, çfarë do ndodhi në këto momente është që ja duhet zgjedhim një nga këto plane, duam ta charxojmë çdo 30 ditë, duam ta charxojmë një herë në vit, pra duhet zgjedhim mënyrën se si do ta bëjmë charxhimin dhe duhet zgjedhim një nga këto opsionet që shihni këtu, pra të paguajmë me kartë krediti apo të paguajmë me PayPal, okay, një nga këto të dyja. Tani, duke qenë se unë nuk dua të vendos një kartë krediti në këtë rast në këtë moment te kjo faqe, unë nuk po e zgjedh, pra unë nuk po e zgjedh këtë, okay? Prit një moment, start plan, çuditërisht nuk po të dil ka një sekund, hop, plus 30 dit, okay. Pra, nuk e di për çfarë arsye nuk po ndel start plan, për normalisht duhet dil të start plan, okay, këtu, mbasi kam bërë rezervimin, besoj një nga arsyet pse nuk po më del kjo startup plan në këtë fal. Okej, okay, kërkojnë ndjes. Pra startup plan duhet të klikoj këtu tek kjo opsioni add credit card, duhet të vendos një numër karte, pra kartën time për kace, okej? Okay? Dhe mbasi kam vendosur kartën time për kace ose PayPalin dhe kam bërë lidhjen connect me PayPal, atëherë mund të klikoj opsionin startup plan dhe Shopify do më chargjoj mbasi kam mbaruar kjo periudha, që tham kjo periudha e trialit, okay? Pra kjo është logjika kryesore. Tani me që un jam me password dhe dua të shoh dyqanin tim online aktualisht nëpërmjet kësaj Nail the Craft, atëherë çfarë do bëj unë në këtë rast? Do shohim ç'a passwordi i kam vendosur dyqanin tim në këtë rast. Ky është passwordi, mund ta ndryshojmë, po duam duhet të më lajdi fëruni passwordin.
që ta kem më kollaj të aksesueshëm. Okej, okay, pra ja vura passwordin Lajti Frumi dhe nëse unë dua të shoh çfarë bëhet me dyqanin tim, shkoj këtu te enter password, vendos Lajti Frumi, jap enter dhe ja ku futa te dyqani që sapo krijova, dhe i ndërlidhur tashmë me domenin që sapo lidha, që ishte domenin në fjalë Nail the Craft. Dhe ja ku kemi një dyqan komplet të përfunduar nga ana vizuale të paktën, të cilin ne mund të fillojmë ta përdorim më një herë. Okej? Okay? Pra, kjo është çfarë doja t'ju tregoja nëpërmjet kësaj video. Në videon tjetër do futemi pak më në detaje tek disa aspekte të tjera të këtij dyqani online. Okej? Okay? Deri në videon tjetër, mirupafshim. Okej, okay, për të gjithë juve që pat sapo pat pjesën videon e domeneve, pra si të lidhim domenin dhe si të konfigurojmë domenin, dua të shoh edhe një dy detaje tjera, ja dy opsione të tjera konkretisht. Vendesh ku mund të merrni domenin që ti keni si alternativë, sepse mendoj që është shumë e rëndësishme. Pra, përveç Namecheap-it që ne e përmendëm në videon e kaluar, unë dua t'ju tregoj edhe një 2-3 raste tjera. Kemi GoDaddy, është një faqe që është shumë e njohur, po përgjithsisht i ka çmimet pak më të shtrenjta se sa Namecheap-i. Pra, GoDaddy është një rast që mund ta konsideroni gjithashtu. Kemi një faqe tjetër që quhet name.com, gjithashtu. Dhe pra gjëja çfarë duhet kuptoni konkretisht është që siç është Namecheap-i, siç është GoDaddy, siç është name.com, ka me mira të tjerë, provider-a të tjerë që ju ofrojnë mundësinë për të regjistruar domenet tuaja. Dhe siç ka vende për të bler domene me .com, me .net dhe prapashtesa ndërkombëtare, kemi dhe opsion për të bler me prapashtesa shqiptare, si puna e .al, .com, .al, .org, .al e gjëra të tipi. Tani, unë personalisht për domenet shqiptare, përdor një faqe që u quhet host.al, këtë kam provuar, ka dhe disa provider atjerë që AKEPI i certifikon le të themi, dhe i ka certifikuar dhe i ka dhënë opsionin, unë personalisht kam përdorur host.al, kështu që edhe juve mund të bëni të njëjtën gjë. Pra, kjo vlen në raste që ju doni të bleni domene me .al, .com, .al, pikemail, pikorg, pikale, gjëra të tipit. Sigurisht mund bleni dhe domenin ndërkombëtare, por unë nuk ju sugjeroj ta përdorni host.al për domenin ndërkombëtare, por ju sugjeroj ta përdorni atë konkretisht për rastet kur doni të regjistroni një domen .al. Për shembull, le të themi që unë dua të regjistroj domenin trajnime.al. Okej. Okay. Atëherë çfarë shohim? Së pari shohim a është e lirë. Klikojmë në robot. Ok, bukur, japim search dhe të shohim çfarë kemi. Ok, pra trajnime.al që ka e lirë, që në fakt është shumë e çuditshme që ka e lirë, sepse është goxha domeni mirë, kështu që edhe unë ndoshta do ta zej para se ta lançoj këtë trajnim tek juve. Kështu që trajnime.al që ka e lirë, mund të provojmë një emër tjetër, lajdiferuni.al. Edhe kjo do jetë lirë me siguri, po un kam .com, kështu që nuk është se më intereson .al. Provojmë një domen tjetër. Rethi.al. Thjesht po më vjen diçka në mendje në këtë moment. Pra, gjëja e parë që duhet shohim është a është e lirë, pastaj duhet ta porositim të domen, mbasi ta kemi porositur edhe në host.al mund ta keni opsionin për ta bler edhe me kartë, edhe me PayPal, edhe me bank, edhe me depozit, pra edhe me Western Union, pra ju e zgjidhni llojin e metodës që doni të përdorni për të paguar tek ky provider në këtë rast. Pra host.al është i certifikuar nga AKEPI, kështu që nuk keni asnjë lloj problemi. Un kam domenet e mia në këtë kompani gjithashtu. Janë suportin e kanë shumë të mirë dhe përgjigjen shumë shpejt dhe ja u kryejnë punën përgjithsisht shumë shpejt. Në mos gabojmë ka dhe disa të tjera, një është kemi net, më duket, .al, një nga provider që ju ops, shumë më duket, nuk jam i sigur duhet ta kontrolloj, pra kemi net, ok, Alt Telekomi është gjithashtu një regjistrues i certifikuar për regjistrimet e domeneve, kemi një web host.al, më duket që është paka shumë e njëta gjithë si puna host.al, po është tjetër, pra kjo që shihni në këtë momente. Okej, okay, edhe këtë nuk e kam të provuar, nuk e kam përdorë për vete,
Po Digi është një nga kompanitë që ofron gjithashtu opsione për të lidhur me domene.al. Thotë kemi mbi 7000 domene. Kështu që duket sikur janë të saktë, okay? Pra, kjo është opsioni, kemi hospital, web hospital, pra kemi disa opsione. Të gjitha dhe për të lidhur gjithë secilën prej këtyre, për të lidhur konkretisht me domenin ton, pra me dyqanin ton Shopify, do bëjmë të njëjtin proces siç bëm dhe me dyqan dhe me domenin që sapo ju tregova në videon e kaluar. Së fundmi gjë para se ta mbyll të video, me që ishim tek preferencat e dyqanit ton online, dua t'ju tregoj vetëm çfarë informacioni, pra çfarë duhet vendosur në këto kuti që ju shihni këtu, sepse është një pjesë goxha e rëndësishme. Atëherë, e para e punës, kemi titullin e faqes. Titulli i faqes është ai që do dali në fillim fare edhe këtu tek pjesa, edhe kur njerëzit ju kërkojnë nëpërmjet motorit dhe kërkimit, për shembull, nëse dikush kërkon trajnime dhe faqja jon del tek të parat, homepage title është mënyra se si do të shfaqet kjo faqe në momentin që do dali aty në atë motor kërkimi. Kështu që le të vendosim një emër, EduX, portali juaj i trajnimeve, po vendos një emër aktualisht. Okej, okay. Këtu mund vendos diçka të tipit siç vendosa në fillim. Pra, okej, okay. I bëjmë copy paste. Okej, okay. Dhe tek pjesa që shihni këtu, pra është kjo pjesa e Google Analytics konkretisht. Çfarë është Google Analytics? Google Analytics është një platformë e Google e cila ju ofron mundësinë për të pasur analitika super të avancuara për dyqanin tuaj. Jo, sugjeroj jashtëzakonisht shumë ta përdorni, si sigurisht edhe Shopify ka analitikat e veta që i ka jo pak të avancuara, por Google Analytics normalisht ju ofron sisteme analitika shumë më të avancuara, të cilat mund t'ju shërbejnë dhe është e mira ta regjistroni që në fillim. Kështu që çfarë duhet bëni konkretisht për t'u regjistruar në Google Analytics është do shkoni tek google.com/analytics, okay, ose analytics.google.com dhe Google do t'ju çojë tek kjo faqe nga ku mund të bëni sign in ose start for free. Ky është një produkt falas që ofron Google, kështu që mund të futeni të regjistroheni me accountin tuaj të Google ose të hapni një account Google dhe pastaj ta lidhni atë me Google Analytics. Kështu që çfarë do bëni konkretisht është që do shkoni te Google Analytics. Nëse keni akaunte të regjistruara aktualisht, do t'ju tregoj këtu gjitha akaunte që janë aktuale. Nëse nuk keni akaunte aktuale, pra siç kam unë këtu në këtë rast, do t'ju dali bosh dhe do t'ju japë një mundësi për të krijuar një akaunt të ri. Unë çfarë do bëj aktualisht, do shkoj tek menuja admin e Google Analytics dhe do çfarë do bëj është do krijoj një new account, okay? Pra këtij accounti do t'ja vë emrin trajnime. Okay. Do jap next. Dhe do t'i them për çfarë dua këtë? Okay, e dua për web në këtë rast. Do t'i vendos një emër, trajnime. Okay, vendosim URL-n, pra domenin përkatës në këtë rast dhe me që përdora domenin Nail the Craft, po vendos këtë emër dhe këtu. Okay. Zgjedhim një industri, le të themi Internet and Telecom. Zgjedhim shtetin, i japim create. Okay, Albania. I accept the policies. Okay, dhe çfarë do na dalin në këtë moment? Do dalin një kod specifik që do na japit gatshëm Google Analytics. Dhe këtë kod specifik ne do ta marrim, do ta kopjojmë dhe do ta vendosim te kjo pjesa që shihni këtu, që është pjesa e Google Analytics. Dhe ky kod, po t'i jap save un tani, kjo na mundson neve që neve të marrim të dhëna statistika të shumë të avancuara për dyqanin ton online, okay? Dhe pika tjetër që duhet që ja u sugjeroj ta vendosni është të klikoni këtë që quhet Use Enhanced E-commerce. Nëse unë e bëj save këtë, çfarë kjo na ofron është që Google Analytics të marrë jo vetëm të dhënat e vizitorëve, sa qëndrojnë në faqe dhe gjërat e tipit, po të marrë edhe të dhënat të tjera të tipit të marrë edhe të dhënat të tjera të tipit sa shitje kemi bërë, çfarë shitjes kemi bërë, kush ka bler dhe gjërat të tipi. Dhe për ta aktivizuar këtë opsion duhet ta klikojmë këtu, por duhet ta aktivizojmë
dhe këtu tek direkt tek Google Analytics, duke klikuar back, do shkojmë tek menuja e-commerce settings dhe do japim on the save. Okay? Kjo është. Tani mos u ngatroni shumë sepse për Google Analytics mbani mend vetëm mënyrën se si e krijova për momentin, si e hapa dhe se si e ndërlidha ato me Shopify, sepse Google Analytics për Google Analytics duhet një trajnim më vete nga një aspekt sepse është një realisht jashtëzakonshëm. Juve çfarë ju duhet dini për Google Analytics është që po të shkoni tek home, mund të vini re këtu disa statistika kryesore, për shembull sa vizitorë ka aktualisht. Nëse klikoni real time dhe overview do vini re çfarë po ndodh aktualisht në dyqanin tuaj për momentin. Siç e shihni, nuk po ndodh asnjë gjë te dyqani jon, sepse s'ka njerëj që është futur te dyqani jon, por nëse unë do futesha aktualisht, pra le të themi Nail the Craft, ndër nëse unë futem te dyqani që sapo krijova, çfarë do vini re këtu tek Google Analytics është që shumë shpejt kjo do updatohet nëse e kam marr, ja. Pra do updatohet dhe do filloj të masi statistika. Pra, sa ko që unë futa këtu, okay, të ky dyqan specifik, këtu real time doli që edhe unë jam regjistruar. Më vonë, mbasi të keni mbledhur më shumë metrika në Google Analytics tuaj, mbasi të keni mbledhur më shumë informacione rreth klientëve tuaj, njerëzve që futen në faqe, do keni mundësin të aksesoni të gjitha këto të dhëna. Për shumë, marim një rast konkret, marim një domain që unë kam existent të ky account, dhe të shofim disa analitika konkrete. Aktualisht nuk ka asgjë ekzistente, po të klikoj të audienca, klikoj një overview të audiencës, do shof që ka gjëra konkrete që kanë ndodhë për gjatë një kohë specifike. Ok, japim apply, dhe ja ku shofim disa statistika të këti dyqani online, të kësaj faqe online konkretisht. Tani, Google Analytics që ta keni parasysh përdoret, jo vetëm për dyqan online, përdoret për çdo lloj gjëje tjetër, për çdo lloj faqe konkretisht, edhe për aplikacione, përdoret për shumë gjëra të ndryshme. Është një nga platformat më të njohura dhe më të përdorura globalisht për menaxhim analitikash, po siç e thash, do një trajnim vetë për vetëm për të kuptuar dhe për të mësuar ti njohësh të gjitha këto lloj statistikash për momentin. Si fillestar në këtë fushën e dyqaneve online, nuk ju duhen kaq shumë informacione. E vetëm gjë që ju sugjeroj është ta bëni setup, ta lidhni, sepse do t'ju duhet në një të ardhme, ndoshta të shpejtë, dhe shpresoj të shpejtë për juve, okay? Kështu që rikthehemi te dyqani, Google Analytics e kemi lidhur, kemi edhe një kuti tjetër, kutiz tjetër këtu që shihni, që quhet Facebook Pixel ID. Tani, kjo është shumë e rëndësishme. Unë nuk e nis asnjë dyqan pa e lidhur këtë gjë specifike, por që ta kuptoni këtë më së miri, duhet të kaloni tek moduli i trajnimit të Facebook Ads, pra kur të kalojmë tek ai modul specifik. Kështu që mbasi të ndiqni modulin e Facebook Ads, konkretisht ktheuni tek kjo faqe dhe vendosni pikselin përkatës në dyqanin tuaj në mënyrë që të bëni lidhjen midis dyqanit tuaj Shopify dhe Facebook dhe accountit tuaj reklamave në Facebook. Okay? Kjo është shumë e rëndësishme, do ta kuptoni arsyen pse në momentin që do kaloni te Facebooku tek Facebook Ads-i, konkretisht në mënyrën se si të reklamoni në mënyrë profesionale. Pra, lidhja e dyqanit tuaj Shopify me accountin tuaj Facebook është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme dhe duhet t'i riktheheni kësaj pike dhe madje ju them mos e nisni asnjëherë dyqanin tuaj online pa e bërë këtë fazë. Po për momentin, po e bëj skip këtë moment, këtë gjë, në mënyrë që juve të ndiqni këtë accountin tuaj, pra të ndiqni reklamat, modulin e Facebook Ads-eve dhe të riktheheni kësaj pjese. Okej, me kaq po mbyll këtë video, ju përshëndes dhe shihemi në videon tjetër. Ciao. Okej, përshëndetje gjithë dhe mirë se erdhët në këtë pjesë të modulit Shopify dhe të krijimit një dyqani online. Deri tani kemi mësuar gojë gjëra, kemi mësuar si të hedhim produkte, kemi mësuar si të krijojmë koleksione, të lidhim koleksionet për produktet, të krijojmë një dyqan online, të shohim anën vizuale të dyqanit ton online, të menaxhojmë anën vizuale të dyqanit ton online, krijojmë postime blogu, kemi mësuar shumë gjëra, okay? Dhe tani përpara se të kaloj tek pjesa tjetër që është pjesa e konfigurimeve dhe settings e dyqanit ton online, dua të t'ju tregoj edhe një pjesë të fundit të pjesës online store, pra të kësaj kategorisë, të kësaj pjesës të Shopify, që është online store, dhe kjo është pages, okay? Tani, pages
Çfarë është Pages? Pages ndryshe nga postimet e blogut, ndryshe nga postimet që bëjmë si postime si në formë artikujsh. Pages është janë thjesht faqe një faqeshe, okay? Si puna e na kontaktoni, si puna e rrethnesh, pra faqe që ne i përdorim për të parashtruar, për të shtruar një lloj informacioni që duam ta prezantojmë vetëm nëpërmjet një faqe specifike, okay? Për shembull, na kontaktoni shërben si një faqe e tillë, pra kushtet e privatësisë, gjërat e këtij tipi dhe çfarë mund bëjmë. Për shembull, ne mund të vendosim konkretisht, mund të vendosim një faqe që do ta quajmë rreth nesh, okay, në këtë rast, që mund të vendosim disa informacione rreth këtij biznesi ton, kush jemi neve, për shembull, stafi ynë, pra stafi, po shkruaj diçka kot, stafi ynë është një staf profesionistësh të cilët kanë mbi 20 vite eksperiencë në treg. Okej, okay? Po them kot tani që le të themi që kjo është një faqe e plotësuar me imazhe, me gjëra të tipi, dhe ne tani këtë faqe duam ta nxjerrim këtu tek menuja jon bashkë me gjitha menut e tjera që kemi vendosur deri tani. Kështu që ne krijuam faqen në këtë rast. Çfarë do bëjmë tani? Do shkojmë tek navigation, siç e bëmë radhës kaluar, okay? Do shkojmë tek main menu dhe do shtojmë një item menu tjetër që në këtë rast do jetë rreth nesh dhe këtu poshtë do klikojmë pages, okay? Dhe do e linkojmë konkretisht me këtë faqe që sapo krijuam dhe në këtë mënyrë automatikisht kemi lidhur menun ton me faqen rreth nesh, e cila mund të ketë një imazh, mund të ketë një tekst, mund të ketë çfarë do lloj informacioni që ne duam. Në të ardhmen, nëse kaloni në nivele të avancuara të përdorimit të Shopify, që për momentin nuk ju duhet, mund të përdorni faqet Pages për të lidhur ato me seksionet e tjera në mënyrë që të bëni dizajn është super të avancuar atë një faqe, po si që thash, kjo është për nivellet avancuara, nuk ju duhet për momentin. Okay? Atëherë, pa humbur kohë, kalojmë tek pjesa tjetër që është pjesa e settings dhe pjesa e konfigurimeve, që është një pjesë goxha e rëndësishme, ku po ta klikojmë si menu këtu në të majtë në fund, do vëmë re që kemi shumë nën menu të tjera. Okay, dhe pa humbur kohë, duhet nisim me menun e parë, që është General. Tani po të klikojmë te General, gjëja e parë që do shohim është që kemi emrin e dyqanit, okay, pra store name. Kush një dyqani jon duhet të ketë një emër normalisht. Kështu që vendosim një store name, këtu kemi aktualisht emrin që sapo vendos që vendosëm në fillim, që unë këtë po e vendos le të themi EduX, me që ja vendosa emrin EduX. Këtu poshtë pastaj do vendosim disa të dhëna rreth biznesit ton, pra në qofë se ne kemi një biznes konkret, këtu do të vendosim të dhëna, për shumë do të temi që biznesi ime ka emrin Lajdi Ferruni SHPK, po vendos një emër kod, do vendos një numër sërlaj që kam vendos në këtë rast, Tirana 1000, këtu mund të menagjojmë time zone, pra në qëfar kohë lokale është i vendosur dyqani jonë, edhe kjo është rëndësishme në mënyrë që të dim statistikat, edhe statistikat në shfaqen në bazë të kohës ku jemi, pra unë jam në Europë Tiran, atëre do vendosë Europë Tiran. Nëse dua të përdor, nëse dua, pra lidhur me këto mallësit, pra peshat e produkteve specifike, në të cilën unë kam prezentuar dhe ja shpjegova gjatë kohës që po të prezentonim produktet, lidhur me peshat e produkteve, këtu mund të vendosim a do përdorim Imperial, që është mënyra mase që përdoret në Amerikë, apo metric system që është në bazë kilogram ose gram. Okay? Unë po e lejnë në kilogram në këtë rast, dhe e fundit fare që është një pjesë shumë e rëndësishme është kjo pjesa e monedhës. Këtu do përcaktojmë monedhën bazë të dyqanit ton. Pra, çfarë monedhe do ketë dyqani jon konkretisht? Do ketë monedhë bazë, do ketë monedhë bazë euron, do ketë monedhë bazë lekun, do ketë monedhë bazë dollarin, etj. Pra, monedha bazë është shumë e rëndësishme dhe nëse unë kam vendosur këtë në lek, atëherë po do vini re që edhe te dyqani jon konkretisht produktet do shfaqen në lek, ku i kemi produktet, ja ku i kemi, pra 9700 lek specifikisht. Okay? Nëse unë vendos të euro,
Çfarë do vëmë re që do ndodhi është që i gjithë dyqani ka për të ndryshuar dhe gjithë moneda e dyqanit do ndryshojë dhe të gjitha produktet që ne kemi do updatohen në euro. Ama keni kujdes në këtë rast, në momentin që keni produkte ekzistente tek dyqani juaj dhe ndryshoni monedhën, do vini re që dhe çmimet që ju keni vendosur nuk ndryshojnë. Pra, unë e kalova nga lek në euro dhe këtu si rëdhoi më ngeli produkti me çmimin 9700 euro, që unë normalisht duhet ta editoj dhe ta përshtas në monedën përkatëse në euro, në mënyrë që ta ajo të ndryshohet. Tani, unë po e kthej tek Albanian lek në moment, për qëllimin e këti e shpjegimit të kësaj videoja. Tjetër gjë që duhet keni parasysh, në momentin që ndryshoni monedën, keni parasysh që në momentin që juve keni bërë një porosi, që ju është bërë një porosi të dyqani juaj online, atëherë kjo që aktivizohet dhe nuk ndryshohet do të më në mënyrë manuale për jush, po duhet shkoni ta të kërkoni supportit të Shopify që t'ja ndryshoj monedhen. Kështu që keni parasysh të detaj, sepse pra në momentin që ju është bërë një porosi në dyqanin tuaj, kjo nuk aktivizohet do të pa shkuar dhe pa folur me supportin e Shopify, okay? Kështu që keni parasysh të gjë. Pra kjo është menuja general. Nëse kthehem tek settings, mund të vazhdojmë me menut e tjera, po e kaloj shumë shpejt të pjesën e taksave. Taksat është diçka që normalisht nuk keni nevojë ta për shumicën prej jush nuk është e nevojshme ta prekni fare si menu, sepse ka të bëjë thjesht me konfigurimin e taksave. Kjo ka të bëjë me raste kur unë dua për shembull një shteti specifik ose një vend specifik dua të çarxhoj taksa specifike. Okej, okay, dhe dua që klientëve të mi për shembull ta konfiguroj që taksat përkatëse të jenë ose të përfshira në çmimin që unë shes, çmimin fundor që unë shes, ose t'ia çarxhoj në gjatë arktimit. Për shembull, kur personi shkon tek arktimi te checkout-i, ta ketë ti shtohet taksa automatikisht në bazë të shtetit. Pra, siç e keni këtu po ta shihni, këtë Shopify thot not collecting, pra nuk po i quan. Nëse dikush blen jashtë Shqipërisë, aty nuk i nxjerr asnjë lloj informacioni lidhur me taksat. Nëse dikush blen brenda Shqipërisë, thot collecting, po kjo është thjesht një konfigurim më shumë i brendshëm, nuk është se ka të bëjë me taksat apo nuk është se është lidhur me shtetin shqiptar apo me shtetin X kudo nga kudo juve po operoni, okay? Është thjesht një informacion bazë që ju lejon juve dhe i lejon klientëve të shohin se sa taksa janë të përfshira për shtetin përkatës, okay? Dhe nëse juve klikoni këtu te kjo pjesa këtu që thot show all prices with tax included, do të thonë juve praktikisht jeni duke i treguar personave specifik, do të thonë që ky, do të thonë çmimet janë të përfshira. Domethënë taksat janë përfshira në këtë dyqan online, okay? Unë do e leja për momentin, do e leja pa e prekur këtë gjë për juve që jeni në fillimet tuaja, pra leni pa e prekur këtë gjë, nuk keni nevojë ta modifikoni shumë specifikisht. Kemi edhe disa opsione të tjera, për shembull charge tax on shipping rates, charge VAT on digital goods. Por këto janë opsione që shumicës prej jush nuk ju duhen ti prekni me dorë. Tani, sales channels, që janë sales channels? Sales channels do të prek pak më në detaj më vonë, sepse ka të bëjë dhe me menun këtu, që shihni këtu, pra kjo sales channel që shihni këtu, keni opcionin plus. Që janë kanalet e shitjes? Kanalet e shitjes janë kanale ku ju mund të integroni dyqanin tuaj në kanale tjera. Për shembull, ta lidhni dyqanin tuaj online me Facebook-un, ta lidhni dyqanin tuaj online me Instagram-in, ta lidhni dyqanin tuaj online me Amazon-in, etj., apo me Messenger-in. Këto janë kanalet e shitjes. Në momentin që do ju shpjegoj në videon e radhës ose në një nga videot e radhës, në momentin që do ju shpjegoj se si funksionojnë kanalet e shitjes, atëherë do kuptoni dhe mund të riktheheni këtu për të menaxhuar settings. Tani, një pjesë shumë e rëndësishme e konfigurimit të dyqanit tuaj është payment providers. Tani, shiko çfarë ndodh. Ju neve krijuam dyqanin online që është ky dyqani që shihni këtu në këtë moment. Problemi që kemi aktualisht është që nëse unë shkoj këtu dhe përpiqem të blej një dyqan të blej një nga këto produktet konkretisht dhe ja buy now, e para nuk ma ofron si opsion sepse unë s'kam zgjedhur një plan, e dyta nuk ma ofron si opsion, nuk do më lejoj të shkoj deri në fund për të vetmin fakt se unë nuk kam përcaktuar akoma një metodë pagese. Okay? Pra,
Ti shkon dhe blen në një dyqan online, po puna është çfarë metode pagese do kesh për atë dyqan online, okay? Pra marr një dyqan që është aktiv për momentin. Marrim këtë rastin e dyqanit tim personal. Nëse unë klikoj shto në sport, shkoj tek Arka dhe jap Arkë këto, okay? Dhe shkoj tek procesi i blerjes, ja ta bëjmë procesin e blerjes vetëm për t'ju dhënë një ide. Atëherë marrim një kështu të para plotësuar. Të rezervoj këta. Okej, vendosni numër. Vazhdon tek mënyra e pagesës. Në momentin që unë vazhdoj tek mënyra e pagesës, shikoj çfarë del këtu. Pra këtu mua më dalin tek lajti fërune më dalin tre opsione pagese në këto momente. Më del opsioni me pagesë kartë krediti, më del opsioni me pagesë PayPal dhe më del opsioni me pagesë me kurier. Okej, pra këto janë tre opsionet që ofrohen si metoda pagese të dyqani specifik lajti fërune. Tani te dyqani EduX që sapo e kemi krijuar, normalisht nuk kemi asnjë metodë pagese. Kështu që për të konfiguruar këto metoda pagese, duhet shkojmë konkretisht tek kjo menuja që quhet Payment Providers, okay? Dhe këtu tani na dalin disa opsione të ndryshme. Tani Shopify, duke qenë një nga platformat më të mira të shitjes online, ka shumë shumë procesor pagesash të integruara, duke filluar nga i pari, që është PayPal, që është një nga procesorët e pagesave më të mëdhenj në botë, okay? Shumë njerëz edhe në Shqipëri, shumë njerëz e përdorin PayPal-in, kështu që nëse keni një PayPal, çfarë duhet bëni konkretisht është duhet futeni këtu tek Shopify, të klikoni Activate PayPal Express dhe kjo do t'ju çojë në faqen e PayPal-it ku mund të bëni login, të klikoni një buton që ju lidh automatikisht dhe në 2 më sakt në 30 sekonda punë, PayPal juaj do jetë i lidhur me dyqanin tuaj dhe në momentin që e keni bërë këtë gjë, atëherë dyqani juaj do ketë mundësinë të procesojë pagesa nëpërmjet PayPal-it. Tani, një opsion tjetër që kemi këtu është Choose Third Party Provider. Nëse unë e klikoj këtë Choose Third Party Provider, do më dalë një listë shumë e madhe me procesor pagesash nga më të ndryshmit që kanë lloj-lloj procesorësh dhe lloj-lloj kartash të ndryshme që ofrojnë. Okay? Pra shife, pra këto janë opsionet që ne na dalin në këtë rast, okay, për çdo shtet. Okay? Dhe normalisht, do më thënë, ne mund zgjedhim, ja ku i kemi, mund t'i filtrojmë edhe në bazë të opsioneve që na duan, le të themi që unë dua procesora që supportojnë American Express, që supportojnë Apple Pay, që supportojnë Mastercard, Maestro, Discover dhe Visa, okay? Themi që dua këto. Atëherë ja ku e bëra filtrat, i filtrova dhe më dolën këto opsione përkatëse. Tani, një gjë që duhet keni parasysh, nëse doni të lidhni një procesor pagese, unë kam bërë një video për këtë gjë, por që do jetë edhe pjesë e këtij kursi, për që flet enkas për pjesën e procesorëve, por nëse doni të bëni një procesor pagese për Shqipërinë, i vetmi që është i mundur është TwoCheckout. Pra i vetmi që ka mundësi për të procesuar në Shqipëri është kjo kompania që quhet TwoCheckout. Pra le të shkojmë këtu TwoCheckout.com. Okej, pra TwoCheckout.com është i vetmi procesor ndërkombëtar që suporton si Shqipërinë në rastin ton. Kosovë nuk jam i sigurt që e suporton apo jo, duhet ta kontrolloj. Dhe po të shkojmë tek le të themi tek pricing, dua të shoh pricing në këtë rast, në fakt po është pak i ngatruar si pra, ja ku kemi pricing. Zakonisht, do më thënë, moduli bazë i TwoCheckout kushton 3.5% për transakcion plus 0.35 dolar për çdo transakcion të kryer. Moneda bazë e TwoCheckout është e bazuar në dolar. Dhe çfarë mundson, që mos jau ngarkoj kokën më shumë se ç'duhet. Çfarë mundson një procesor si puna e TwoCheckout-it është që juve nëpërmjet dyqanit tuaj online të keni mundësinë të pranoni pagesa në me karta si puna American Express, Visa, Mastercard, Maestro e më radh. Okej, pra këto lloj sisteme pagesash ja ofron mundësinë ti procesoni TwoCheckout-i në këtë rast. Okej, që ta keni parasysh si logjik. Dhe nëse un kam një account me TwoCheckout-i, pra nëse un kam hapur një account me TwoCheckout-in, atëherë un çfarë mund bëj është të selektoj këtu TwoCheckout-in dhe të bëj lidhjen përkatëse sipas instruksioneve që më jep TwoCheckout-i në këtë rast. Tani nuk dua të zgjatem pafund në këtë gjë, sepse do bëj një video tjetër që flet ka stile vetëm për pjesën e procesorit pagesave dhe si funksionojnë pak më në detaje. Kështu që për momentin po kthehem këtu
dhe po kalojmë tek payment providers. Pra, presupozojmë kemi lidhur PayPal-in, kemi lidhur edhe një procesor pagese me karta, okay? Pra, deri në këtë pikë i bie që dyqani jon supporton karta, supporton dhe PayPal-in, okay? Tani çfarë dua të bëj unë është sidomos kjo ju vlen juve që doni të bëni biznes në Shqipëri. Pra, nëse doni të bëni biznes në Shqipëri apo në vende si puna e Shqipërisë ku cashi është mënyra primare se si paguhesh, atëherë kemi një opsion tjetër që quhet alternate payment methods, biles, m'fal. Kërkojnë diës, alternate payment methods funksionon për raste specifike si puna e molli, janë raste, domethënë, sisteme shpagesa që janë specifike për tregje të veçanta. Për shembull, ti shpjegoj një rast, ideal është një form pagese që 70% mbi 70% e bizneseve në Holland e përdorin si mënyrë për të paguar. Kështu që këto lloj formash pagese specifike që vlejnë për shtete të veçanta janë në këtë seksion që quhet domethënë alternate payment methods. Choose alternate payment methods, okay? Dhe pjesa e fundit që është kjo që po ju thoja deri tani, është pjesa për të krijuar custom payment method, që është kjo menu këtu. Pra, unë mund zgjedh këtu cash on delivery, COD, që është një nga metodat e pagesës me cash on delivery, mund zgjedh money order, mund zgjedh bank deposit, ose mund zgjedh create custom payment method. Çfarë do bëjmë në këtë rast? Do zgjedh këtë opsionin që është create custom payment method. Nëse zgjedh këtë opsion, çfarë do vendos? Do të vet gjëja parë fare, do të vendos një emër këtij kësaj metode. Do them, atëherë pagesë, edhe prandaj nuk zgjodha cash on delivery sepse doja t'i vëja emrin tim sipas kërkesave të mia specifike. Atëherë unë do shkruaj pagesë në dorëzim të produktit. Okay? Pra, emri që po i vendos në këtë rast është pagesë në dorëzim të produktit. Dhe çfarë do bëjmë në këtë rast? Do shkruajmë një informacion këtu për ata që janë që duan të dinë se çfarë përfshin kjo pagesë. Atëherë unë them për të gjithë atë ose jo, nëse zgjidhni këtë mënyrë pagese, do mund ta bëni pagesën e produktit në cash në momentin që do merrni produktin fizikisht në adresën tuaj. Nëse dua ta specifikoj më tej. Okej, pra kjo është mesazhi që shef klienti para se të arritë faqja e blerjes. Në momentin që klienti e ka zgjedhur këtë metodë pagese, ka klikuar porosit, do t'i dalë një faqe konfirmimi. Dhe te faqja konfirmimi unë mund të vendos një informacion tjetër të tipit: faleminderit për porosinë tuaj. Mund t'ju konfirmojmë që e kemi marrë atë me sukses dhe do t'ju kontaktojmë së shpejti. Pra, dhe japim activate. Pra, çfarë bëra në këtë rast është që krijova një metodë specifike pagese që ka të bëj vetëm me cash on delivery. Dhe çfarë do i japi kjo mundësin dyqanit ton, është që në momentin që klientët do shkojnë të dyqani jon, do përsisin diçka që i pëlqen, do shkojnë tek pjesa e blerjes, dhe pjesa e blerjes do t'i dali si metod pagese, pagesë në dorëzim të produktit. Okay? Pra kjo është koncepti, kjo është logjika e kësaj. Dhe aktualisht i bie, për arsye se unë s'kam lidhur as PayPal as kartat e kreditit, aktualisht i bie që për dyqanin ton online kemi vetëm këtë metodë aktive në këtë moment. Okay? Gjithashtu mund zgjedh a i pranoj në mënyrë manuale pagesat që vin apo mund t'i pranoj dhe në mënyrë automatike. Nëse zgjedh që duat i pranoj në mënyrë automatike pagesat, atëherë Shopify i auto pranon. Pse vlen ky opsion këtu? Është nëse procesoni karta krediti ose PayPal, përpara se lekët të vinë depozit në llogarinë tuaj, juve mund t'i kërkoni që ti aprovoni ato në mënyrë manuale. Pse ndodh kjo? Sepse ka raste kur dikush që blen me kartë mund të ketë një kartë falso ose një kartë të vjedhur ose mund të ketë një detaj ose mund të jetë një klient që ju nuk doni ta pranoni apo mund të ketë disa arsye të ndryshme të tjera të cilat ju mund të doni për të konsideroni a ta pranoni apo jo atë si klient. Kështu që në atë rast do vendosni manual. Nëse ju keni një kompani
e cila çarkullon shumë transakcione, atëherë dhe ka nevojë për shpejtësi, atëherë mund ta vendosni atë në mënyrë automatike. Tani, dhe një detaj e fundit që dua t'ju sqaroj, para se të shkëputemi nga kjo pjesë, është nëse jeni duke përdorur PayPal, moneda bazë që ju shpjegova në videon e kaluar se si ta konfiguroni, PayPal-i nuk suporton monedhën bazë në lek. Pra, nëse doni të përdorni PayPal, juve duhet të përdorni një nga monedhat të cilat PayPal-i suporton, ndryshe nga kartat e kreditit që mund të përshtatet edhe në lek, nëse dua. Okay? Pra, kjo është logjika e kësaj gjëje. Dhe vazhdojmë tek pjesa tjetër. Pra, shpjeguam payment providers, kaluam shkurtimisht sales channels dhe taxes, locations ka të bëjnë nëse juve ka të bëjnë me rastet kur ju keni vende pika fizike të dyqanin tuaj. Për momentin kjo nuk është diçka që ju intereson ta dini dhe kjo ka të bëjnë më shumë me dyqan fizike, siç e thash. Tek account këtu mund të modifikojmë dhe të menaxhojmë disa informacione të tjera të rëndësishme të dyqanit ton. Atëherë, gjëja e parë këtu tek account mund të përcaktojmë kush janë personat që e menaxhojnë këtë dyqan online specifikisht. Tani në këtë rast ky dyqan online ka vetëm një user që jam unë, që e hapa dyqanin në radhë të parë, por normalisht nëse dua mund të shtoj dhe një person tjetër që të jetë menaxher ose do të thënë të menaxhoj këtë dyqan specifikisht. Pra mund të them to add staff account dhe çfarë bëj? Krijoj këtu një person tjetër, le të themi vendosim një emër fiktiv, emër, mbiemër, ok? Pra unë dua t'i jap akses këtij accounti me email lajdi ferruni@gmail.com dhe ç'a ndodh në momentin që vendos emailin, këtu kam dhe një opsion tjetër që quhet this staff account will have full permissions. Ok? Dhe nëse e kliko e bëj deselect këtë opsion, çfarë do shihni këtu është që unë mund t'i jap akses këtij useri në vende të caktuara të dyqanit tim online. Pra, le të themi që unë dua që ky user të shohë vetëm porositë dhe asnjë gjë tjetër. Këtu ka mundësi ta bëj këtë gjë të mundur. Le të themi që unë dua t'i jap mundësi të shohë vetëm draft orders. Le të themi që dua t'i jap mundësi vetëm tek shtimi produkteve si akses, apo vetëm të raportet, apo vetëm të dashboardi, apo vetëm të kthemes, ose të disa gjëra për një herësh. Okej, të disa gjëra specifike. Nëse dua t'i jap akses të çdo gjë e dyqanit tim online, atëherë thjesht do klikoj këtë opsionin këtu, this staff account will have full permissions. Dhe do t'i jap send invite dhe personi përkatës do duhet krijoj një fjalë kalim në mënyrë që të bashkohet dhe të bëhet pjesë e stafit të këtij dyqani online specifik. Okej? Pra kjo është një nga gjërat kryesore që menaxhohet në këtë rast. Këtu shohim një informacion të gjitha logineve që janë bërë në këtë dyqan online. Zakonisht, aktualisht nuk kemi asnjë login përveç meje, kështu që zakonisht këtu dalin të gjitha informacionet e logineve, kush është futur, kur është futur dhe janë gjëra që ne mund t'na duhen në raste të caktuara. Këtu në fund pastaj kemi disa opsione të tjera të tipit work with an expert, pra këtë keni si opsion, nëse doni të shihni databazën e të gjithë ekspertëve që ka Shopify, nëse juve nuk doni të bëni gjëra, të gjitha këto gjëra që ne po mësojmë, nuk doni të bëni vetë, por doni të bëni me një ekspert, keni mundësinë të futeni të shihni një rjet ekspertësh të Shopify. Keni opsionin për të bë pause dyqanin me një kosto më të ulët nëse keni vendosur që nuk doni ta mbyllni dyqanin, por doni ta ktheni në pause për momentin dhe keni edhe mundësinë për ta edhe mundësinë për ta mbyllur dyqanin nëse keni vendosur që dyqani tuaj, këtë dyqan specifik i ka ardhur le të themi fundi. Okej? Compare plans është opsioni ku mund të krahasojmë ato planet që u tregova në videon e kaluar. Dhe kjo është informacioni që ju duhet për pjesën e account, okej? Vazhdojmë te checkout. Nëse tek checkout kemi disa opsione të tjera që kanë të bëjnë me arkëtimin, pra këtë pjesën këtu. Okej, okay? Kjo quhet checkout. Okej, okay? Kjo është pjesa ku personi shkon dhe blen tek dyqani juaj online. Okej, okay? Kështu që çfarë opsionesh na ofron checkouti në këtë rast? Atëherë, e para punës kemi këtu në fillim fare të kutia e parë kemi tre opsione që kanë të bëjnë me accountet. Pra, nëse nuk e dini, në Shopify, ashtu si në shumë platforma të tjera, juve mund t'i ofroni opsionin klientëve tuaj për të krijuar një llogari me dyqanin tuaj online.
Dhe në këtë rast kemi tre opsione. Mund themi pra që accountet pra llogarit janë të çaktivizuara dhe nuk kanë pra nuk duan fare që klientët kanë llogari. Mund themi që accountet pra llogarit janë opsionale ose mund themi që llogarit janë të detyrueshme. Unë personalisht zgjedh gjithmonë opsionin opsionale. Pse ofroj klientëve mënyrën atë aftësinë për të krijuar një llogari me dyqanin tim është sepse dua që në të ardhmen ata, sidomos për dyqane që kanë shumë volum, dua që në të ardhmen këta persona specifik të kenë një llogari dhe të futen te ajo llogari dhe të kenë të gjitha porositë e tyre të listuara, të gjitha informacionet lidhur me llogarinë e tyre përkatëse të listuara. Dhe ky opsion na e ofron këtë gjë, okay? Po gjithashtu ka edhe një kategori të klientëve që nuk duan të krijojnë llogari dhe thjesht duan të vendosin informacionet të blenë dhe të ikin. Kështu që prandaj unë personalisht zgjedh gjithmonë opsionin accounts are optional, okay? Tani customer contact. Çfarë na ofron ky opsion? Thotë customers can check out using their phone number or email. Tani, këtu unë mund të jap opsionin pra blerësve të mi të zgjedhin a duan të porositësin me email, apo duan të porositësin me celular, apo duan të porositësin me të dyja. Pra këtë unë mund ta zgjedh këtu. Nëse unë dua që njerëzit të blejnë vetëm me email, atëherë mund ta zgjedh këtë opsionin këtu. Personalisht, unë zgjedh gjithmonë opsionin për numër telefoni, pra për bër porosin edhe me telefon dhe me email. Dhe Shopify ka një gjë shumë të mirë që në momentin që dikush bën një porosi dhe ka vendosur numrin e celularit tek porosia, automatikisht do t'i shkojë një SMS në celular pa pagesë nga Shopify për t'i konfirmuar që porosia e tyre është bër. Pra, është konvertuar. Kjo është një feature shumë e bukur dhe shumë e veçantë të Shopify, që krijon besueshmëri me klientin dhe që është goxha e mirë. Pra, unë përgjithsisht zgjedh këtë opsion. Dhe siç e thotë, the customers who choose to check out using their phone number will get order updates by SMS. Okay? Kështu që kjo është logjika e saj. Pastaj kemi edhe një opsion tjetër këtu, to receive shipping updates. Pra, unë mund t'i jap opsionin customers can choose to add a phone number or email to receive shipping updates after they complete their order. Kjo ka të bëjë, pra nëse ne kemi një produkt fizik dhe duam të dërgojmë atë produktin fizik, klientët në këtë rast mund të zgjedhin që të marrin informacione dhe të marrin njoftime, pra ja ofron si opsion që të marrin njoftime nëpërmjet SMS-s ose emailit, për çdo herë që ka një update në pjesën e shipping, okay? Pastaj këtu poshtë kemi disa informacione të tjera që janë çfarë informacionesh ne do t'i mbledhim dhe do t'i kërkojmë klientëve në momentin që ata bëjnë blerjen. Pra, atëre, çfarë mund të ofrojmë këtu? Mund të pra klientët përkatës mund t'i kërkojmë vetëm last name ose mund t'i kërkojmë last name dhe first name. Okay, pra mund të zgjedhim një nga këto të dyja. Pra last name apo first name, unë përgjithsisht e bëj require, pra që të jetë detyrueshme që të vendosni edhe emrin, edhe mbiemrin. Tek pjesa tjetër kemi company name. Pra në rastet e caktuara ne mund t'i ofrojmë klientit, mund t'i themi klientit, a do të vendosësh numrin e a do të vendosësh emrin e kompanisë? Për shembull, nëse unë do isha një kompani që shes bizneseve të tjera, kjo mund të ishte e detyrueshme. Nëse unë shes edhe bizneseve edhe klientëve, unë mund ta vendos të opsionale. Nëse unë kam biznes vetëm me klient fundor, ndoshta mund ta heq fare si field, mos dali fare si form, që edhe klientit ja bëj atë pjesën, atë procesin e blerjes pak pak më të shpejtë. Pjesa këtu pasaj address line dyshi, pra është opsionale, pra është kjo pjesa linja e kur bëni blerjen diku dhe vendosni një adresë, zakonisht juve shifni që ka një kuti adrese, dy kuti adrese, okay? Adres 1, adres 2. Kjo është për në qofë se duan të vendosin më shumë të dhëna të adresës tyre. Këtë mund të ta bëjmë hide fare, pra që mos dalit, dali vetëm një form adrese, dhe në këtë form edhe procesi blerjes bëhet goxha më i thjeshtë. Dhe e fundit fare është kjo shipping address phone number të kjo kategori, që është që na lejon specifikisht të t'i kërkojmë me detyrim apo jo të vendosin numrin e telefonit gjatë procesit të checkoutit, pra gjatë procesit të blerjes. Unë zakonisht e vendos të required sepse gjithmonë e dua që klienti të vendosin numrin e celularit në raste se unë dua ta kontaktoj klientin dhe ta pyes për diçka specifike, ose në rast edhe në raste kur shes ndërkombëtarisht e vendos gjithmonë sepse e di që është një informacion që
shërbimet kurierë si puna e FedExit, DHL-s së këtyre e kërkojnë dhe kanë nevojë në mënyrë që të kontaktojnë klientin në momentin që kanë nevojë për diçka specifike lidhur me porosinë. Kështu që unë gjithmonë këtë e vendos në required. Tani, këtu kemi disa opsionet reja që ka vendosur Shopify dhe i shofim më radhë. Atëherë, while customer is checking out, pra gjatë procesit kur klienti është duke bler, use the shipping address as the billing address by default. Çfarë do të thotë kjo në Shqip është që pra automatikisht Shopify e merr të adresën e dërgesës e bën llogarit si të njëjtë me adresën e faturimit. Dhe normalisht klienti ka mundësinë ka mundësinë që ta ndryshojë këtë gjë, nëse ajo është ndryshe. Unë gjithmonë e lej këtë zakonisht use the same, se shumicën e rasteve adresa e dërgesës me adresën e faturimit janë të njëjta. Po ka edhe raste specifike kur një person që ka le të themi kartën e kreditit e ka të lidhur me Shqipërinë dhe ndërkohë do ta dërgoj produktin në Itali tek një kushërir i vet. Kjo është rasti kur adresa e dërgesës dhe adresa e faturimit janë ndryshe. Ky është një rast specifik. Require a confirmation step është thjesht pra ti kërkosh një hap konfirmimi klientit përpara se ta përfundoj porosinë. Kjo e keni ndorë juve, unë nuk e zgjedh asnjëherë, juve keni ndorë ta bëni apo jo. Enable address auto completion është praktikisht ti jep klientëve mundësinë që të plotësoj adresën automatikisht nëse ata e kanë vendosur më përpara diku ose kanë si opsion nga vet Google ose nga browseri konkret ku ata po futen. Siç po e shihni dhe juve ku po plotësoja dën aty që vet aty më dilnin auto suggestions, pak a shumë kjo është opsioni konkret. Dhe kemi edhe një opsion tjetër këtu që është kjo, after an order has been paid. Pra, pasi një porosi është paguar, okay? Çfarë do ndodhi? Do dëshiron që produkti të bëhet auto fulfill, pra apo jo auto fulfill. Çfarë është fulfillment? Që ta kuptoni sa më qartë. Fulfillment është nëse pra bëhet porosia, një hap është pagesa, u bë pagesa, u konfirmua pagesa, kjo është pjesa e parë. Pjesa e dytë është dërgesa e produktit që personi përkatës ka porositur dhe në momentin dhe kjo quhet fulfillment. Okay? Pra në raste specifike ku un kam një ndërlidhje me FedExin apo X-in apo Y-in, un mund ta vendos këtë auto fulfilled. Në raste ku un duhet ta shënoj në mënyrë manuale më val dërgesën e produktit, atëherë do çfarë do zgjidhsha në këtë rast do ishte do not automatically fulfill any of the orders. Dhe në këtë rast çfarë ndodh është që un duhet të shkoj në momentin që e kam dërguar produktin, e kam nisur produktin për të klienti, un mund të shkoj te Shopify tek porosia konkrete që është bër dhe t'i jap dërgo dhe t'i jap që shiko kjo pako, ky produkt, ky trajnim është dërguar. Do flas më shumë për këtë gjë tek pjesa e orders, kështu që mos o shqetësoni nëse nuk e kuptoni më një herë. Dhe arkivim automatik është mbasi porosia është bërë fulfilled dhe paguar, ajo kalon në sistem arkive, më thënë është aty si statistik, thjesht konsiderohet si porosi e përfunduar dhe e mbaruar. Kjo është e gjithë logjika e kësaj. Dhe additional scripts është për personat avancuar që kanë gjëra specifike që duan të para shtrojnë tek checkout-i, nuk është diçka që shumicës për ju nuk do ju duhet asnjëherë. Dhe pjesa e email marketing thot show a sign in option at checkout. Pra, jepi gjatë arkëtimit jepi njerëzve një opsion për të regjistruar edhe me email ose mund ta bësh pre-select, pra që personi e para regjistron atë pjesën e ka të selektuar, gjatë të selektuar që unë dua të marr e-mailën nëpërmjet nga ky dyqan specifik. Keni parasysh që ka vende si puna e Europës që tani kanë shtuar nga legjislacioni si puna e GDPR, që GDPR, e cila, domethënë, të detyron që personi përkatës të konfirmojë që do të marrë e-mailën nëpërmjet jush, kështu që në rast të si puna e Europës, nëse doni të rektoni në Europë, mos e selektoni asnjëherë këtë pre-select sepse i bie dilni kundër legjislacionit.
ose mund të edhe mos ta shfaq një fare këtë pjesë, ju e dini si informacion. Dhe fundit fare është Managed Checkout Language. Managed Checkout Language çfarë është? Është gjuha që përdoret gjatë procesimit pagesë. Për shembull, nëse e vut re tek dyqani im online, i lajti fëruni, të gjitha këto tekstet, të gjitha këto informacionet janë të gjitha të shkruajtura në shqip. Dhe kjo, ky opsion që shihni këtu, Managed Checkout Language, është pikërisht opsioni ku juve mund të ndryshoni ngjyrën, mund të ndryshoni gjuhën përkatëse të dyqanit tuaj online, okay? Dhe duke ndryshuar gjuhën, juve ajo gjuhë do ju shtrohet këtu. Dhe normalisht do t'ju tregoj, normalisht gjuha ndryshohet edhe direkt nga themja, që do t'ja u tregoj si do t'a bëni konkretisht, po nëse do një ndryshoni vetëm pjesën checkoutit, thjesht klikoni këtu, Manage Checkout Language, dhe si që shihni në këtë momente, çfarë bëri ajo është që na çoi tek pjesa e themes, ku ne mund të ndryshojmë, mund të vendosim gjuhën, për shembull ta përkthejmë Sunday, ta shkruajmë e diel, nëse Shopify nuk ka një gjuhë ekzistente për llojin e gjuhës që ne duam. Për shembull për Shqipërinë, shive, të gjitha këto opsione që shihni këtu, Shopify i suporton për këtë theme specifike, okay? Nëse më falni, nëse doni të vendosni një gjuhë tjetër përveç kësaj, duhet klikoni Other Languages dhe duhet krijoni, domethënë duhet shkoni këtu, të zgjidhni për shembull Albanian dhe do duhet ta përktheni të gjithë template-in vetë një nga një, okay? Nëse jeni pjesë e këtij trajnimi, do keni mundësinë të merrni dhe një file të gatshëm të përkthyer që do ju kursej të paktën 3-4 orë kohë, kështu që mund ta merrni një theme të gatshme të përkthyer nga neve si pjesë ekstra e këtij trajnimi që jeni bërë pjesë. Okej, okay, kështu që kjo ishte logjika e kësaj. Rikthehemi te settings, do e mbyllim këtë video për të bërë një pauzë dhe do vazhdojmë tek video tjetër me opsionet e tjera që janë të settings, që janë po ashtu gjithashtu të rëndësishme. Okej, okay, shihemi në video tjetër. Ciao. Okej, okay, përshëndetje dhe mirëseret në pjesën e dytë të konfigurimit të pjesës settings. Atëherë këtu do vazhdojmë me pjesën që kemi ngelur tek pjesa e settings. Deri tani folëm për general, taxes, sales channels, payment providers, locations, account, checkout. Dhe tani na kanë ngelur këto menu të fundit, duke filluar nga menuja notification. Tani futemi te menuja notification. Këtu çfarë duhet të kuptoni? Pra, e keni parasysh, nuk e di a keni bërë ndonjëherë blerje më përpara tek në një dyqan online, por në momentin që bëni një blerje online ose bëni diçka ose regjistroheni diku, çfarë ndodh është që ju vin konfirmime me email ose me celular përgjithsisht në me një shkrim të caktuar, me një përshkrim të caktuar. Tani edhe me një gjuhë të caktuar, okay? Tani kjo çfarë kjo menuja notification praktikisht çfarë na jep si opsion është pikërisht të modifikojmë këto njoftime. Pra, çfarë vjen në momentin që dikush bën porosi nga dyqani jon? Çfarë vjen në momentin që dikush bën anullon një porosi? Çfarë vjen në momentin që dikush bën një i bëhet një refund? Momentin që dikush ka bërë një porosi po e ka lënë përgjys, gjëra të tipit. Pra, të gjitha këto gjëra ne mund t'i modifikojmë si gjuhë, pra këto notifications t'i modifikojmë si gjuhë direkt këtu nga kjo menu. Tani, për shumicën për jush, normalisht nuk ka nevojë që t'i modifikoni këto fare, sepse Shopify ka shumë të reguluara mirë, i ka shumë të programuara mirë, e vetëmja gjë, e vetëmja arsye pse mund të konsideroni të ndryshoni këto është për të ndryshuar gjuhën konkretisht, okay? Pra për të ndryshuar gjuhën e porosive që i shkon klienti. Pra nëse dikush, nëse ju e keni gjuhën le të themi holandisht dhe ndoni që gjuha, pra emaili i konfirmimit ose gjërat e tipit i shkojnë po ashtu në atë gjuhë, atëherë juve këto ndryshime duhet i bëni teknikisht këtu. Për shembull, gjëja që mund të bëj unë këtu konkretisht, nëse unë klikoj order confirmation në këtë rast, e vetmi problem është që nëse juve jeni duke ndryshuar diçka këtu, duhet dini pa kod. Pra, nëse nuk keni informacion se si të menaxhoni diçka
një informacion të menaxhuar brenda kodit, atëherë unë ju sugjeroj mos ta ngacmoni fare këtë pjesë, sepse mund ngatroni diçka kod. Tani normalisht për mua, për shembull, që jam pak më i avancuar, mund ta modifikoj gjuhën e kësaj e këtij njoftimi pa e prishur dyqanin. Për shembull, vetëm rregulli kryesor që duhet dini është që duhet të editoni tekstet konkrete ku jashtë klapave. Pra, të gjitha ato që janë brenda klapave janë kod, edhe nuk duhet ndryshuar. Të gjitha ato që janë jashtë klapave, si puna e kësaj, "Hi, we are getting your order ready to be shipped. We will notify you when it has been sent." Këto gjuhë ju modifikoni teknikisht pa e prishur njoftimin, okay? Kështu që kjo më falni, edhe më vonë mund të klik, edhe mbas kësaj normalisht mund të klikoni dhe send test email. Nëse jeni, nuk jeni konfident ta bëni këtë gjë vetë, mund t'ia delegoni dikujt që merr vesh nga kodi. Është punë shumë e thjeshtë për një kodus, realisht shumë e thjeshtë, e vetmja gjë që duhet bëj është ndryshoj tekstet përkatëse pa ngatruar dhe pa prishur këtë pjesën e programimit që është specifikisht këtu. Dhe shifja si ngjan, në momentin që un klik i jap preview, kjo është praktikisht emaili që un që po i çohet personit përkatës në këtë rast, mbasi ai ka bërë porosin. Okay? Pra, thank you for your purchase nga EduX. Hi John, ja dhe modifikimi që un sapo bëra këtu, okay? Pse del John këtu? Këtu del John nga që po të shihni këtu, hi, ka, këtu është përdor kodi customer pick first name, okay? Dhe normalisht kjo çfarë bën është në momentin që dikujt i çohet një email, ky email kostumizohet, pra si thua ndryshohet në bazë të personit përkatës që e merr emailin. Kjo është logjika e kësaj e modifikimit. Unë s'po jap se për momentin. Thash, për shumicën për jush, mjafton të lini këto kështu si që janë, nuk ka nevojtë të ndryshoni fare, se mos që keni një dyqan të ri, sepse Shopify i ka shumë të mirë organizuara të gjitha njoftimet. E vetmi dizavantaj është fakti që nëse jeni duke dërguar në një në qofse doni të krijoni një dyqan në Shqip, edhe porositë do t'i shkojnë në anglisht. Këto, më fal, konfirmimet e mail do t'i shkojnë në anglisht, kështu që duhet ta keni parasysh këtë gjë. Okej? Okay? Pastaj vazhdojmë te billing. Tek billing kemi mundësinë të vendosim, pra thjesht përcaktojmë kush do jetë karta apo metoda e pagesës që ne do lidhim me dyqanin ton Shopify, në mënyrë që Shopify të marrë atë pagesën e vetë që i përket për ofrimin e këtij shërbimi që bën. Dhe gjithashtu të gjitha bills-et dhe të gjitha faturat që janë bërë me kalimin e kohës do ju shfaqen në këtë pjesë që shihni këtu. Okej? Okay? Kjo është pjesa e billing. Pastaj këtu kalojmë tek pjesa shipping. Shipping, pjesa shipping është një pjesë shumë e rëndësishme që shumë fillestar që sapo hapin një dyqan gatrohen shumë me këtë pjesë, kështu që përpiqem t'ja shpjegoj sa më mirë tjetër mundur. Tani, këtu te shipping kemi disa pjesë, siç e shihni, kemi packages, do të thënë save packages, do të thënë këto kanë bënë me paketa specifike në rast se duam të krijojmë paketa specifike dhe të çmim specific dërgesash vetëm për ato paketa. Packing slips, kjo ka të bëjë me raste kur kemi konfigurime dhe bashkëpunime me tip me kurier si puna e FedEx-it, DHL-s dhe këto në tregjen ndërkombëtare, për Shqipërinë kjo nuk ju duhet fare. Dhe këtu në fund fare pastaj kemi një opsion që nëse ne kemi një account specifik me FedEx-in ose me një partner të jashtëm dërgesash, më thënë, ne mund të menaxhojmë këto integrime dhe t'i lidhim këto account drejt për drejt me dyqanin ton Shopify në mënyrë që këto le të themi këto kostot e dërgesave sipas vendeve përkatëse të jenë të lidhen në mënyrë automatike. Për shembull, kjo vlen edhe për raste ku kemi ku përdorim shërbime si puna FedEx-it dhe DHL-s, por vlen edhe për raste ku përdorim aplikacione të jashtme të Shopify, si për shembull Oberlo ose raste si puna e Printify ose Printful që do i përmend në një video tjetër, të cilat janë shërbimet që punojnë me dërgesa në të gjithë botën dhe në mënyrë që ju mos keni nevojë të vendosni të gjitha ato dërgesa në mënyrë manuale, kosto dërgesës në mënyrë manuale i vendosni nëpërmjet një partneri të tretë që i vendos për juve. Tani, për shumicën për jush, çfarë duhet dini është kjo pjesa e katrorit të sipër që janë manage rates dhe create profiles. Tani,
Un kam një general profile, këtu që është ky nëpërmjet këtij profili un mund të krijoj dhe të menaxhoj kostet e dërgesave për çdo produkt, okay? Po të klikoj manage rates tani, çfarë do ndodhi është që do futem në këtë menun specifike që shihni këtu. Okay? Tani, nëse un kam kostë të dërgimi falas, atëherë kjo pjesë bëhet shumë e thjeshtë sepse e vetmja gjë që do t'i dalë klientit në fund mbasi të ketë shkuar tek pjesa e porosisë, është që do t'i dalë kjo dërgesë është falas, nuk ka asnjë kosto, kështu që jeni në rregull. Nëse neve kemi kosto dërgese specifike që duam t'i konfigurojmë të dyqanin jon, kjo pjesë është shumë e rëndësishme sepse nëpërmjet kësaj pjese mund ta përcaktojmë. Për shembull, nëse dua të shes brenda Shqipërisë dhe dua të përcaktoj një kosto falas për Tiranën në një kosto me pagesë për një qytet apo për një shtet tjetër ose një kosto me pagesë për pjesët për qytetet e tjera të Shqipërisë, atëherë duhet ta ndaj në këtë profil. Ose nëse dua për shembull t'i ofroj dërgesë edhe njerëzve që duan të shkojnë në Gjermani apo në Itali apo në X vend, atëherë këto çmime specifike do t'i përcaktoj këtu. Për shembull, rast konkret, unë dua që një produkt brenda Shqipërisë të jetë falas dërgesa dhe një produkt që dërgohet në Bullgari, në Maqedoni, në Malzi, në Kosovë, në çdo lloj vendi rreth Rrotull Ballkanit të jetë me pagesë 10 euro ekstra. Unë këtë gjë mund ta menaxhoj nëpërmjet kësaj menuje, okay? Kështu që çfarë do bëjmë konkretisht? Atëherë, po ta shihni këtu kemi dy zona dërgesash. Zona e parë është zona lokale, domethënë që kjo e ka marrë në bazë të adresës që ne kemi vendosur të ku bazohemi si biznes, që kemi vendosur në fillim të general settings, okay? Pra kjo e ka parë që ne jemi në Shqipëri, kështu që ka llogaritur pra zonën bazë Shqipërinë, okay? Dhe zonën tjetër është rest of the world, që ka koston kaq. Tani ne duam të menaxhojmë pjesën lokale që është pjesa e Shqipërisë. Çfarë kosto dërgese do t'i vendosim kësaj zone? Atëherë unë do krijoj dy kosto dërgesa të ndryshme për dy raste të ndryshme. E para është kjo që shihni këtu standard, këtë e ka populluar vetë, e ka shtuar vetë Shopify. Unë do ta bëj edit këtë në këtë rast. Nuk po e bëj delete, po e bëj edit dhe do t'i vendos një emër. Atëherë do të shkruaj dërgesat brenda Tiranë. Atëherë brenda Tiranë do ta shkruaj këtu një emër specifik, për shembull brenda 24 orësh dhe këtu dërgesat brenda Tiranë falas. Okay. Tiranë falas. Okay, pra i vëmë një emër lloj dërgesash në mënyrë që njerëzit ta kuptojnë, ta kenë qartë. Dhe këtu vendosim kosto në këtë rast 0 në mënyrë që klienti ta kuptojë. Okay, pra dërgesat brenda Tiranë falas. Edhe këtë po e bëj, këtë lloj konfigurime po e bëj për shkak se Shqipëria nuk e ndan në qytete dërgesat, kështu që un po llogaris në këtë lloj forme. Dhe vëmë, tani do krijoj një ad rate, një tjetër, dhe po vendos setup your own rates, pra po i vendos un çmimin, dhe vendosim një tjetër, dërgesat jashtë Tiranë 200 lek. Okej, un dua t'i vendos një kosto ekstra, sepse normalisht edhe kostat e dërgesave jashtë Tiranë për ne që i kemi produkte këtu brenda Tiranë kushtojnë shumë shtrenjtë, kështu që normalisht mund të dua edhe ta përfshi në çmim t'ia vëj dhe atyre falas, por mund të dua t'i vëj një çmim ekstra 2000 lek të vjetra për çdo dërgesë. Kështu që çfarë do ndodhi në momentin që unë jap save kësaj, personi në momentin që do shkoj tek faqja e blerjes, do vendosje unë dua që produktit më vi në Kukës, le të themi, ose në ku diun, në Shkodër apo në XY vend. Atëherë në bazë të vendit ku unë do zgjedh, do ke mundësi të zgjedh edhe as falas, dërgesa apo me një kosto ekstra. Okej, okay? Kjo është logjika. Tani, këtu kam rest of the world, kam pjesën tjetër të botës. Normalisht mund të krijoj një zonë tjetër specifike, pra duke krijuar një create shipping zone, dhe çfarë mund të bëj në këtë rast? Për shembull, unë dua të krijoj një zonë vetëm për Ballkanin ose këtu e mira e Shopify të shika të ndara, për shembull Europa mund ta ndajmë, për shembull të përcaktojmë vetëm pjesë Europa. Tani unë s'po e zgjedh në zona, unë do të shkruaj këtu Ballkani. Pra po krijoj një zonë për Ballkanin, do vendos Kosovo. Pra Kosova,
Macedonia, do vendos Montenegro, Greece, okay, Croatia. Nëse e tjerë, logjikën e kuptoni. Pra krijova një zonë, siç e shihni, pra Ballkani. Okay, pra krijova një zonë, do të them për Ballkanin specifikisht. Dhe tani këtu duhet bëjt një të njëjtën gjë që bëra me pjesën e Shqipërisë, do të them që duhet modifikoj çmimin dhe të ofroj sa do jetë çmimi për katës. Tani këtë rest of the world unë do ta heq, sepse në këtë rast specifik unë nuk dua që të kem dërgesa në të gjithë pjesën e botës. Dhe në momentin që dikush do futet nga gjitha këto shtetet e tjera që ne nuk e kemi përfshirë në këtë zonë, çfarë do ndodhi është që atyre ata nuk do kenë mundësinë të përfundojnë blerjen. Okej? Okay? Që keni parasysh këtë gjë, nëse doni të vendosni gjithë botën, nuk duhet ta bëni delete rest of the world siç e bëra unë. Në rastin tim këtu, çfarë do bëj? Është do bëj prapë një të njëjtën gjë. Atëherë, dërgesa në Ballkan. Po shkruaj një gjë specifike brenda 5 ditësh. Okej? Okay? Presupozuar në kohën që mendoj unë që do doj dhe kosto për këta do jetë 1500 lek ekstra. Okej? Okay? Dhe çfarë ndodhi tani nëse unë jap save kësaj? Është personi kur shkoj tek pjesa e arktimit, nëse do që ta dërgoj produktin në Greqi, në Kosovë apo në një nga këto vende të jashtë Shqipërisë, kostoja do jetë 15.000 lek, ndryshe nga kostoja brenda Shqipërisë që është 2.000 lek ose falas. Okej? Okay? Pra kjo është çfarë na jep mundësi kjo gjë specifike të bëjmë, okay? Dhe ka dhe diçka tjetër, do të thënë që duke krijuar shipping settings të tjera mund të përcaktojmë dhe çmime për kace, për produkte për kace. Pra një produkt për shembull specifik mund të ketë një çmim specifik. Në këtë profil që un kam krijuar në këtë rast specifik, un kam përfshirë këto dy produkte që janë të vendosura këtu. Okej? Okay? Mund të krijoj normalisht edhe një profil tjetër që të krijoj të zgjedh një sasi tjetër produktesh, një konfigurim tjetër produktesh, të cilin mund ta përdor për të vendosur çmime të tjera specifike dërgese, okay? Pra kjo është logjika që duhet kuptoni nëse doni të menaxhoni dërgesat e shipping. Dhe gjëja që duhet kuptoni është nëse nuk i rregulloni këto siç duhet, klienti nuk blen dot nga juve. Kështu që është shumë e rëndësishme që ta rregulloni pjesën e shipping në mënyrë që klienti të ketë mundësinë të blejë në mënyrë të rregullt, okay? Pra kjo ishte pjesa e shipping, kalojmë tek pjesa e settings. Dhe shumë shkurtimisht të sqarojmë pjesën e files dhe legal. Atëre, files, këtu tek files praktikisht është thjesht një hapësirë ku listohen të gjitha gjërat që ju keni bërë upload tek dyqanin juaj me linqet për kace, hapësirën për kace që zejnë, pra në këtë rast 11 MB, 4.83 MB, etj. Etj. Pra, gjitha këto, domethënë, janë madhësitë për kace. Tani gjëja që po vjen re un, shiko dhe edhe kjo më kujton diçka që dua t'ja sqaroj tani në mënyrë që mos ta neglizhoni. Në momentin që un po zgjidhja për ato imazhet e dyqanit online për katës që po krijoj, pra këto imazhet që i bëm në fillim këtu, pra kjo backgroundi këtu nga mbrapa, ky si imazh, këto imazhet këtu. Në momentin që ne po i zgjidhshim këto imazhet, ne i zgjodhëm direkt nga opsioni Shopify që është Free Images. Tani problemi i kësaj që duhet ta keni parasysh është që këto janë me madhësi të plot, pra kjo është 11 MB. Tani shansi më i madh është që Shopify ka kompresuar këto si foto në momentin që i ka shfaqur këtu, po duhet ta keni parasysh në momentin që bëni upload një foto, sidomos foto produktesh, sigurohuni që ajo të jetë një rezolucioni jo shumë të madh dhe jo shumë të gjerë, sepse sa më e madhe të jetë rezolucioni, aq më e madhe do jetë fotoja në peshë, si në këtë rast, për shembull që ka kushton 5.94 MB dhe do i doli shumë kohë personit për katës ku futet te dyqani që ti hapet faqja dhe kjo është gjë shumë e keqe. Një nga objektivat tona kryesore kur bëjmë një dyqan online është që dyqani të jetë sa më i shpejtë dhe të hapet sa më shpejt në mënyrë që mos humbasim klient për shkak të vonesës së hapjes, okay? Dhe përveç tjerash, për gjithë personat që futen nga celulari, mund t'i harxhoni bandwidth-in 4G, 3G, sido që tjetër rasti, vetëm sepse nuk keni zgjedhur imazhe me cilësi të ulët, okay?
Kjo është logjika e kësaj, do të thënë pra files është thjesht një menu ku juve shihni të gjitha filesat, pra të gjitha artikujt që keni, të gjitha imazhet edhe attached files që keni të tek dyqani juaj. Përkatës mund të bëni delete, menaxhoni, shihni edhe URL-t përkatës të çdo imazhi. Tek pjesa legal, pastaj kjo është thjesht diçka që ku ju mund të krijoni një refund policy, pra një kushtet e rimbursimit, kushtet e privatësisë, kushtet e përgjithshme të dyqanit tuaj dhe shipping policy. Pra këto janë thjesht disa informacione legale që çdo dyqan i vendos normalisht, kështu që e mira është i vendosni edhe juve. Për Shqipërinë, nëse doni të shisni brenda Shqipërinë këto pothuajse nuk kanë rëndësi fare, por nëse doni të shisni në tregje ndërkombëtare, e mira është që ti plotësoni këto informacione, mund t'i merrni të gatshme nga diku tjetër edhe thjesht modifikoni dhënat sipas kompanisë tuaj, ose mund të zgjidhni, Shopify ju jep këtë mundësinë që shihni këtu, që është create from template, që ju jep një template gatshëm dhe ju mjafton vetëm ta modifikoni. Pra nëse unë klikoj këtë, shikoj çfarë bën Shopify, më auto plotson këtë me një return policy për katse, që sigurisht thash duhet ta editoni në bazë të qëllimeve për katse të dyqanit tuaj, okay? Dhe një moment, nuk e di pse u ngadalsua. Okay, pra create from template dhe okay, kjo ka shanse që pra create from template, ja ku e krijuam dhe një template këtu. Okay, create from template, dhe gjitha këto duhet ti updatoni për rastin tuaj për katës, dhe kjo pasaj këto mund të linkoni me dyqanin tuaj në mënyrë që personat që futen nga jashtë ti shohin konkretisht. Okej, me kaq po e mbyll këtë video dhe vazhdojmë tek video tjetër që ka të bëjë konkretisht me aplikacionet. Okej, mirë se erdhët në një pjesë tjetër shumë të rëndësishme të krijimit të dyqanit tuaj online, dhe këto janë aplikacionet. Tani, pse shumë e rëndësishme? Tani çdo gjë që dyqani juaj online nuk e ofron, praktikisht ofrohet nëpërmjet këtyre gjërave që quhen aplikacione. Okej, pra aplikacionet janë praktikisht një derë e jashtme jashtë Shopify-t për lloj-lloj software të ndërtuara nga lloj-lloj programuesish apo nga lloj-lloj kompanisë të tjera, të cilat krijojnë dhe zgjidhin nevoja specifike për dyqanin tuaj online. Okej? Pra konsiderojeni pjesën e aplikacioneve pak a shumë si, le të themi, si App Store i iPhone-it tuaj apo si Play Store i Androidit që jeni duke përdorur apo Google Play. Pra, siç keni në celularin tuaj një set aplikacionesh, të cilat për çdo aplikacion që ju shtoni ju shtohet diçka, një funksion ekstra, një shërbim ekstra, pak a shumë e njëjta gjë është edhe kjo App Store konkretisht tek Shopify, okay? Pra, çdo aplikacion që ne përdorim na jep mundësira të ndryshme, dhe realisht ka jashtëzakonisht shumë aplikacione për lloj-lloj qëllimesh nga më të ndryshmet. Unë çfarë duhet t'i tregoj në këtë video është vetëm disa prej tyre, në mënyrë që ju të krijoni idenë se çfarë mund bëni konkretisht nëpërmjet aplikacioneve, okay? Në një video tjetër ekstra, pra additionally jashtë linjës kryesore të këtij trajnimi, do shihni një listë të gjatë, shumë të gjatë aplikacionesh dhe qëllimet përkatëse që ka çdo njëri prej atyre aplikacioneve, kështu që atë video do mund ta gjeni tek attached videos, pra te videot ekstra të këtij trajnimi, okay? Pa humbur kohë, pra visit the Shopify App Store. Ktu çfarë shohim në këtë moment janë 4 aplikacione super të përdorura të Shopify që janë të rekomanduara si të parët. Okay? Pra këto janë disa nga le të themi disa nga aplikacionet kryesore që përdoren nga Shopify owners. Kit, çfarë bën Kit praktikisht si aplikacion? Është një aplikacion që thjesht na e bën shumë më të thjeshtë atë procesin e reklamimit. Për çdo që është fillestar fare në pjesën e reklamimit dhe nuk do të thellohet më shumë në pjesën e Facebook Ads, Kit mund të jetë një mënyrë e mirë për të na ndihmuar për të bërë reklamat tona të para për dyqanin ton online. Oberlo pasaj është një aplikacion i cili na mundson një metodologji që quhet dropshipping, për cilën do flas në një video tjetër. Pra dropshipping çfarë është në vetvete? Është mundësia që ne
të aksesojmë produkte nga partner të tjerë, partner të jashtëm, dhe ti fusim këto produkte tek dyqani jon, ne i shesim produktet dhe partneri jashtëm i dërgon ato produkte. Pra, dropshipping është praktikisht ajo gjë që ne na mundson të reklamojmë dhe të shesim pa pasur një produkt tonin në stok, okay? Dhe Oberlo është një nga këto produktet, një nga këto aplikacionet kryesore që ofron këtë gjë. Product Reviews nga ana tjetër është një aplikacion që mundson na mundson që për çdo produkt që ne kemi në dyqanin ton të ofrojmë vlerësime, pra të ofrojmë yje, pra sa yje ka ky produkt, në mënyrë të japim në mënyrë që të japim mundësinë klientëve të jashtëm të porositin dhe të japin një vlerësim mbasi kanë porositur tek dyqani jon. Order Printer nga ana tjetër është një aplikacion që thjesht na krijon Në jep opsionin që për çdo porosi të bërë nga klientët specifik, kemi mundësinë të printojmë një tip fature sipas nevojave që ne kemi. Kjo është çfarë bën praktikisht, më fal, Order Printer, okay? Dhe për të parë një seri shumë më të gjatë dhe shumë më të gjerë aplikacioneve, mjafton të klikojmë tek Visit the Shopify App Store dhe të vazhdojmë tek pjesa e dyqanit të aplikacioneve që ka Shopify. Dhe po ta vini re tani, çfarë do vëmë është fillojmë që nga ky titull, Every business is unique, find the app that's right for yours. Pra, në varësi të qëllimit specifik që ju mund të keni, një aplikacion i veçantë do t'ju kryej atë shërbim. Për shembull, kemi programin si puna Push Owl, i cili na ndihmon të tërheqim mbrapsht persona të cilët kanë shkuar deri në blerje por nuk kanë përfunduar blerjen. Kemi aplikacione si puna Lux Photo Reviews që praktikisht çfarë na ofron është kapacitetin shtesë për të integruar vlerësime me foto tek dyqani jon. Okej, okay? Kemi aplikacione si puna SEO Ranger, cila na ndihmon të kemi një integrim më të mirë me motorët e kërkimit. Apo AMP by Shop Sheriff, kjo është një lloj teknologjie e ofruar nga Google që ta bëj dyqanin edhe më të shpejt akoma se sa ç'është. Okej, okay? Zipify Pages është një lloj aplikacioni që na ndihmon dhe na jep mundësinë të krijojmë faqe super me super dizajne të bukura për një produkt specifik në mënyrë pra e cila vlen për raste për njerëz që duan të shkojnë shumë më përtej kapaciteteve që ofron vetë Shopify. Një aplikacion që unë e përdor shumë shpesh është Privi, kjo që shihni këtu në të djathtën time, e cila çfarë ofron konkretisht është që juve të krijoni pop-up-e në faqen tuaj online, pra të krijoni pop-up-e ku të mblidhni adresat e email klientëve. Pra të vendosni faqe si puna e të vendosni kuti të cilat i kërkojnë klientëve konkretisht adresën e emailit ose një gjë tjetër specifike si puna e numrit telefonit. Okej? Okay? Pra kjo praktikisht ja u ofron këtë gjë. Kemi Oberlon që ja u përmendë aq parë, kemi aplikacione që na ofrojnë të ketë një chat në faqen tonë, edhe këto janë opsione shumë interesante. Kemi aplikacione që na ndihmojnë të menaxhojmë inventarin, kemi aplikacione që na ndihmojnë të menaxhojmë kuponat, dërgesat dhe lloj-lloj gjërash të tjera nga më të ndryshmet. E gjitha varet në varësi të llojit të nevojave që keni. Kemi edhe aplikacione si puna Printful dhe Printify, për të cilat kam folur në një video ekstra që e kam përmendur. Pra, Printful dhe Printify janë produkte, janë platforma print on demand që ju ofrojnë juve mundësinë të ofroni produkte të customizuara, le të themi, për klientët tuaj në mënyrë që të shisni bluza, çanta, lloj-lloj gjëra të këtij tipi me logot tuaja dhe ato të printohen dhe të dërgohen te klienti në momentin që ata porosisin. Pra, kjo është logjika për reviews, kemi shumë aplikacione për njoftime, kemi shumë aplikacione për shipping, stock management, help centers, lidhje me WhatsApp, Tidio Live Chat është për shembull një lloj aplikacioni që unë përdor për të menaxhuar, për të vendosur një chat box në faqen time. Pra, siç e shihni, Shopify App Store është
i pa fund ka jashtëzakonisht shumë aplikacione. Për shumicën e dyqanëve që sa po nisin, nuk ka nevojë të kenë shumë aplikacione ekstra. Njoftojnë 2-3 aplikacione që mund t'i shërbejnë për gjëra specifike. Për shembull, Product Reviews është një aplikacion shumë i rëndësishëm, zakonisht. Një chatbox mund të jetë i rëndësishëm për shumicën prej jush, do më thënë mënyrë që të kapni klientin dhe të komunikoni me klientin edhe kur është tek faqja online, jo vetëm kur është në Messenger apo në platforma të tilla. Dhe aplikacione si puna Order Printerit, këto 2-3 aplikacione janë aplikacionet që janë më të përdorshme, dhe për shumicën prej jush nuk do ketë nevojë për të instaluar aplikacione të tjera, por gjithsesi ju bën mirë ta dini që e keni si mundësi në rast se do ju duhen gjëra specifike, pra opsione specifike për dyqanin tuaj online, okay? Ndërsa avanconi, ndërsa zhvilloni aftësitë tuaja për në këtë fushën e dyqaneve online, do e vini re që edhe kërkesat për aplikacionet do t'ju vinë në mënyrë të natyrshme, pra nuk do ju duket si diçka shumë komplekse, por do ju duket thjesht si një rrjedhoi e njohurive tuaja në atë fazë specifike, okay? Pra kjo është logjika e aplikacioneve. Dhe me këtë video po e mbyll pjesën e aplikacioneve, dhe shihemi në videon tjetër. Ju përshëndes. Ok, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë pjesë të trajnimit tonë për Shopify, për krijimin e dyqaneve online. Nëse keni arritur deri këtu, ju përgëzoj sepse shumica nuk kanë dhe aq shumë vullnet sa për të arritur dhe për të ecur kaq gjatë dhe për të rezistuar kaq gjatë, sepse tashmë u bën më shumë se 3 orë disa materiale video, kështu që edhe një herë ju përgëzoj. Dhe uroj që t'i çoni këto njohuri dhe t'i veproni dhe t'i fusni në punë dhe t'i filloni dhe t'gjeneroni të ardhurën nëpërmjet dyqanit tuaj online. Atëherë, jemi duke afruar tek fundi i këtij trajnimi dhe i këtij moduli, kështu që relativisht shkurtimisht duat ju tregoj disa nga menut këtu në anë të një dyqani online, të cilat nuk i kemi prekur në më përpara, të cilat nuk janë aq super të rëndësishme, por janë gjëra që duhet i dini në mënyrë që të menaxhoni dyqanin tuaj online sa më mirë të jetë mundur. Dhe le të fillojmë nga e para fare që është orders, okay? Tek orders, praktikisht këtu do kemi mundësinë të shohim të gjitha porositë që bëhen në një dyqan online, okay? Pra në momentin që dikush bën një porosi, të gjitha të dhënat e asaj porosie do na dalin në këtë menu specifike që është orders. Aktualisht çfarë po shihni është një dyqan inaktiv që un kam. Megjithatë këtu janë bërë 4 porosie aktualisht, dhe prandaj thash po ja u shpjegoj dhe po ja u tregoj si rast konkret në mënyrë që të krijoni logjikën. Pra, në momentin që do ketë porosi, ato do dalin këtu. Këto order që shihni këtu janë të kanceluara dhe prandaj dalin me të kuqe. Nëse nuk do ishin të kanceluara, nuk do dilshin me të kuqe. Normalisht, domethënë, un mund të menaxhoj këto porosi dhe të shoh informacionet specifike të këtyre porosive nëpërmjet kësaj platforme. Pra, çfarë ndodh? Në rastin konkret, nëse unë klikoj tek një nga këto porosi, klikojmë tek kjo porosi, dhe themi dua të shoh të dhënat specifike të kësaj porosie. Atëherë, në momentin që unë klikoj tek kjo porosi, ajo çfarë do shoh është do shoh produktin që ka porositur personi përkatës, do shoh informacionet përkatëse, çfarë lloj metode dërgese ka zgjedhur, informacionet e personit në fjalë, pra çfarë adrese ka, numri i celularit, emailin nëse ka një të tillë dhe informacionet përkatëse çfarë ka ndodhur, pra dhe logjistika kohore, pra çfarë ka ndodhur, kur ka ndodhur, kur është bërë cancel, kur është anulluar kjo si porosi, kur është çuar, nëse është çuar si porosi. Pra të gjitha dhënat do keni mundësinë të shihni këtu, do keni mundësi të shihni detajet të tipit nga ka ardhur ky klient, sa herë është futur në faqe para se ta blej produktin përkatës. Mund të keni këtu një analizë sigurie në rast se ai klient e ka bërë porosinë nëpërmjet një karte, pra kjo ju vlen shumë në raste kur keni të bëni me pagesa online me karta ose me PayPal, kjo ju vlen sepse merrni vesh disa detaje të rëndësishme rreth klientit në fjalë, pra çfarë pagese ka bërë, etj, etj, dhe të gjitha këto gjëra mund të menaxhohen dhe mund të shihen nëpërmjet kësaj menuje që është menuja Orders në këtë rast specifik, okay? Dhe këtu kemi opsionet e tipit print, kemi opsionet e tipit mund ta duplikojmë këtë si porosi, nëse klienti na ka kërkuar, shikoj duam të shtojmë një porosi tjetër, mund ta bëjmë archive, pra archive është
tham kur e arkivojm produkt porosin që do të thotë që kemi mbaruar punën edhe për çështje statistikore, edhe për çështje pastërtie në dashboardin ton. Kjo shërben për këtë gjë. Mund ta printojmë me Order Printerin, që është aplikacioni që u përmenda në seksionin e aplikacioneve më parë, dhe pra mund të përdorin shumë opsione të ndryshme. Gjithashtu, një opsion tjetër që kemi këtu tek Orders, që vlen sidomos për pjesën e stafit të brendshëm, pra që nëse jemi një staf i gjerë, njerëzish të cilën merremi me porositë nga më të ndryshme, nëse kemi nevojë mund të shkruajmë informacione apo njoftime specifike që ti kemi për veten. Për shembull, unë mund të shkruaj diçka të tipit: klienti në fjalë e ka anulluar porosin, okay? Dhe vendos këtë si note, e vendos këtë si njoftim, dhe çdo person i stafit që është brenda këtij dyqani online mund të vi, të shofi të gjitha këto të dhëna dhe të shofi dhe informacionin dhe njoftimin që un kam vendosur këtu si administrator i faqes. Okej? Okay? Pra, të gjitha këto informacione mund t'i menaxhojmë dhe mund t'i shohim direkt nëpërmjet kësaj infrastrukture në këtë rast, okay? Një tjetër opsion që kemi në pjesën e orders është opsioni për të krijuar një draft order, pra për të krijuar një porosi në mënyrë manuale. Pse vlen ky shërbim? Ky shërbim vlen në raste se klienti juaj është ju ka kërkuar që t'ia bëni juve porosin gati. Pra, nëse keni një klient që nuk është shumë i njohur me mënyrën se si bëhet porosia, nëse do ta bësh porosin nëpërmjet telefonit, pra ka shumë raste specifike kur një klient mund t'ju kërkojë që t'ia bëni juve porosin, ose në raste për shembull që doni të shtoni një porosi tuajën, enkas, domethënë për një arsye specifike që mund ta dini juve. Pra këto janë rastet kur juve ju duhet ky opsioni create order. Dhe çfarë ndodh? Unë krijoj këtë opsionin create order dhe e para gjë që do bëj është do zgjedh një produkt. Le të themi çfarë produktesh kam unë në opsion këtu. Shofim gjitha produktet që kam si opsion. Okej, okay, un kam këtë produkt, okej? Okay? Do ta shtoj këtë produkt tek lista dhe ja ku shtua, kemi një produkt kushton 2900 lek në këtë rast specifik. Mund të vendos një note specifik, një shënim specifik. Kjo porosi është e rezervuar nga Lajdi. Nuk është se ka rëndësi kjo, është thjesht për shënim të brendshëm, pra për shënim administrativ. Okej? Okay? Në rast se klienti im është një klient i veçantë dhe unë dua t'i ofroj një ulje specifike, themi dua të ul me përqindje, dua t'i ul 30% nga vlera totale e këtij produkti, klient VIP, po them kot, okay? Dhe jap apply dhe shikoj çfarë do ndodhi në këtë rast, porosisë do i ulet 870 lek në bazë të 30% që është autokalkuluar në këtë rast. Dhe porosia do shkojnë në një total prej 2030 lekësh në këtë rast specifik, okay? Dhe pjesa tjetër çfarë që ne mund të bëjmë në këtë rast është që të zgjedhim një klient ekzistent, okay? Pra këtu kemi disa klient ekzistent, unë do zgjedh veten në këtë rast, okay? Pra mund të zgjedhim një klient ekzistent dhe mund t'i ataçojmë, pra mund t'i bashkojmë këtë porosi këtij klienti specifik në mënyrë që t'ia dërgojmë edhe ta krijojmë si porosi. Okej, okay, dhe tani mbasi kemi bërë këto procese, edhe një opsion tjetër që ta keni parasysh është që të bëjmë create a new customer dhe pra të krijojmë një klient të ri që nuk e kishim më përpara në rast se klienti na e ka dhënë të dhënat dhe ne duhet i vendosim ato të dhëna në mënyrë manuale. Për shembull, le të themi kemi një emër mbiemër që ka emailin emer@gmail.com i cili pranon email marketing dhe ka numër telefoni 0673, po vendos një numër kot, okay? Dhe jap save customer, okay? Dhe çfarë ndodhi në këtë rast? Un krijova një klient të ri në mënyrë 100% manuale, okay? Dhe në këtë pikë tani kam disa opsione. Opsioni i parë është që t'ia çoj këtë si invoice klientit në fjalë, pra t'ia çoj si invoice me email. Dhe klientit në fjalë i shkon një faturë elektronike, personi në fjalë klikon porosi tani dhe i ka të gjitha të plotësuara dhe vetëm ajo që duhet bëj është vendosi metodën e vet pagesës, të zgjedhë si do paguaj dhe të vendosë kartën e kreditit ose PayPal-in nëse është duke
porositur në atë mënyrë. Opsioni tjetër mund tjetë që t'ja vendosim ne vetë ato të dhënat e kartës o të dhënat e PayPal-it. Tani, kjo ndodh në raste shumë specifike, në raste për shembull kur jemi duke folur në telefon me dikë dhe ai thot, "Shiko, të lutem, a më vendos ti të dhënat se nuk kam kohë." Okej? Okay? Edhe ti thua, "Pra ka shumë vende apo biznesa të cilat e aplikojnë këtë metodologji që ti marrin të dhënat e kartës nëpërmjet telefonit. Unë se preferoj këtë lloj gjëje dhe nuk e ofroj zakonisht për asnjë lloj biznesi sepse nuk dua të marr të kem përgjegjësinë e informacioneve të kartave të njerëzve të tjerë, po ka shumë klient, jo shumë, po ka klient të cilët e kërkojnë këtë gjë. Dhe në këtë rast ti duhet bësh pay with credit card, duhet vendosësh të dhënat e kartës së klientit përkatës, okay? Dhe shiko çfarë do ndodhi këtu, do dalin të dhënat përkatëse të klientit përkatës dhe pastaj ti do kesh mundësinë të ja bësh charge direct nëpërmjet kësaj porosie dhe automatikisht porosia do jetë krijuar. Okay, kjo është logjika e kësaj. Mund të bëjmë edhe dy opsione të tjera që themi market spending për shembull, të cilën e vendosim, zgjedhim një metodologji, për shembull një metodë pagese si puna e pagesës me kurier dhe vendosim pending dhe e lejmë pending derisa klienti jon të ketë konfirmuar që e ka bërë pagesën konkrete në këtë rast, okay? Sa kohë që nuk i kemi bërë këto, nuk kemi klikuar një nga këto opsione dhe nuk e kemi shkuar deri në fund, porosia ngelet vetëm në nivel drafti, pra porosia nuk është e përfunduar. Siç e shihni edhe këtu nga numri është D2, pra është draft 2. Pra nuk është një porosi e konvertuar në një porosi konkrete. Pra po të shkojtë call orders, porosia që kemi bërë, që po ndërtonim në këtë rast, nuk është e përfunduar, nuk ka dalur tek porositë ekzistente, okay? Dhe nëse shkojtë tek draftet do mund të gjej këtë porosi që e lash përgjysëm, okay? Dhe opsioni i tretë që dua t'ju tregoj tek orders është abandon checkouts. Tani, për momentin abandon checkouts është bosh. Pse? Çfarë do dali këtu në momentin që juve do filloni të gjeneroni të ardhurat nëpërmjet dyqanit tuaj online? Ktu tek kjo faqe do dalin të gjithë customers, të gjithë personat të cilët kanë arritur deri në faqen e blerjes, por e kanë lënë përgjys për një arsye apo për një tjetër. Dhe këtyre personave që e kanë lënë këta persona që kanë lënë përgjys procesin e blerjes quhen abandon checkouts dhe me këta persona ti më vonë do kesh mundësinë të dërgosh emailë specifike për t'i tërhequr mbrapsht, pra t'i kërkosh për shembull, shiko hajdeni se do t'ju jap një ofertë më të mirë, gjëra të tipit, pra ka mënyra se si mund të punosh me klientët të cilët janë dorzuar le të themi në gjysmë të rrugës ose në treqerek të rrugës përgjatë kohës që kanë dashur të blejnë. Okej? Okay? Tani, një minutë tjetër që është po aq e rëndësishme, por jo gjithmonë ju shërben në mënyrë të drejtpërdrejtë, është menuja customers. Tani tek menuja customers, që shihni këtu në të majt, këtu ruhen të gjitha të dhënat e klientëve tuaj, personave që kanë vendosur emailet nëpërmjet portalit apo bizneset tuaj apo faqes tuaj online, pra të gjithë personat që kanë të dhëna në dyqanin tuaj online janë të shfaqur në këtë menu, pra në menun customers dhe juve mund shkoni në këtë menu të gjeni lloj-lloj informacionesh nga më të ndryshmet për çdo klient që juve doni. Për shembull, nëse unë dua të dhëna rreth klientit Lajdi Ferunaj, atëherë çfarë do shoh këtu? Është momenti që klikoj shkoj tek personi, pra tek personi në fjalë Lajdi Ferunaj, atëherë do shoh këtu që shikoj se ky person nuk pas ka bërë një porosim përpara, thjesht ka bërë këtë gjë që ka është regjistruar më parë. Nëse një person specifik do kishte bërë porositë të tjera më përpara nëpërmjet platformës tonë, neve do kishim mundësi të shihnim të gjitha këto të dhëna nëpërmjet kësaj infrastrukture që shihni në këto raste këtu tek pjesa e customers. Pra, çfarë na ofron kjo menu është të kemi një informacion të detajuar të çdo gjëje që ka bërë klienti jon në dyqanin ton. Pra mund të shohim dhe mund të filtrojmë njerëzit madje në bazë të lloj-lloj rasteve specifike. Për shembull, mund të filtrojmë të gjithë klientët të cilët kanë shpenzuar mbi një vlerë të caktuar. Mund të filtrojmë të gjithë klientët që kanë bërë mbi një numër të caktuar porosisht, që kanë bërë një porosi specifike, që janë krijuar në një datë specifike, që accept email marketing dhe lloj-lloj rastesh nga më të ndryshmet. Dhe këto mund na shërbejnë për lloj-lloj arsyesh nga më të ndryshmet. Të gjithë klientët mund t'i nxjerrim, mund të klikojmë menun export në mënyrë që ta eksportojmë në një listë
emailesh ose list kontaktesh në mënyrë që ti kontaktojmë dhe të flasim me to, ti dërgojmë një email specifik, pra ka shumë mënyra se si mund ta përdorim menun customers për të pasur rezultate sa më të mira. Tani menuja tjetër që dua t'ju tregoj është menuja analytics. Tani menuja analytics normalisht tani këtu del me 0 për shkak se ky dyqan specifik, nga që nuk është aktiv, i ka të gjitha statistikat me 0, por normalisht nëse juve do krijoni një dyqan funksional që do ketë njerëz, që do ketë vizitorë, që do ketë lloj-lloj njerëzish, të cilët do vizitojnë këtë dyqan, atëherë çfarë do vinë re është që gjitha këto statistika do fillojnë të shtohen dhe të autogenerohen. Dhe këto janë statistika që juve ju vlen jashtëzakonisht shumë për të lexuar performancën e dyqanit tuaj, për të parë se si performanca e dyqanit tuaj po ecën, çfarë po bëni, si po ecni konkretisht, sa po gjeneroni, çfarë kosto shkeni, etj, etj, pra për të gjitha këto lloj, më falni, statistikash. Okej? Okay? Pra, nëse unë klikoj today në këtë rast, okay, dhe duat zgjedh për shembull statistikat nga një muaj në një muaj tjetër, këtu do më dalin të gjitha statistikat. Okej. Okay, këtu dyqan thot pas ka pasur 81 vizitor për gjatë këtyre 2 muajve, okay? Dhe ka conversion rate 0%, ka average order value, pra gjitha këto janë statistika që juve ju shërben shumë, pra i keni, një pjesë i keni nga Shqipëria, një pjesë i keni nga Amerika, etj, etj. Okay? Pra këto janë analitika që ofron vetë Shopify, dhe për këto nuk keni nevojë të shkoni te Google Analytics, që o shpjegova në një video të më parshme. Për këto analitika mund të shifni drejt për drejt në përmjet Shopify, okay? Dhe keni një menu tjetër që quhen raportet. Tek raportet, do më thënë, mund të nxjerrni një raporte specifike, për shembull shitjet për gjatë një kohe të caktuar, shitjet sipas produkteve, vizitat sipas kohës, etj, etj. Pra mund nxjerrni një sër raportesh të ndryshme për dyqanin tuaj që mund t'i shërbejnë financierit tuaj, mund t'i shërbejnë juve për lloj-lloj arsyesh nga më të ndryshmet, për të krijuar një ide të mirë se çfarë opsionesh, çfarë po ndodh me dyqanin tuaj, okay? Keni edhe një opsion të tretë që quhet live view. Live view është praktikisht çfarë po ndodh në dyqanin tuaj në kohë reale. Dhe këtu mund të shihni personat që janë futur te dyqani juaj, sa kohë rinë, domethënë ku po rinë, a kanë bërë një porosi, për shembull, nëse dikush bën një porosi, ju mund ta shihni nëpërmjet kësaj. Pra gjitha këto gjëra mund t'i bëni nëpërmjet kësaj menuje. Për të mos humbur kohë, vazhdojmë tek menuja tjetër që është menuja marketing. Tani, menuja marketing është një menu që ofrohet për gjithë personat të cilët janë fillestar në pjesën e marketingut online. Okej, okay? Pra personat të cilët nuk dinë të përdorin platforma si puna Facebook Ads, mirë, nuk dinë të përdorin platforma si puna Google Ads në mënyrë të avancuar, gjëra të tipit, dhe kjo menu është krijuar nga Shopify pikërisht për këtë kategori, pra për njerëzit të cilët duan të kenë një mënyrë më të thjeshtë për të reklamuar. Dhe për shpeshherë për disa veta kjo funksionon mirë. Unë personalisht asnjëherë nuk e përdor për të vetmin fakt sepse i bëj të gjitha reklamat direkt nga Facebook Ads, domethënë në momentin që dua të punoj. Ama ka raste specifike, për shembull. Tani, për momentin kjo do të setup Facebook marketing. Që do të thotë që ne nuk e kemi bërë ndërlidhjen. Në momentin që do kalojmë tek moduli i Facebook marketingut, do shihni dhe do vini re se si mund të bëjmë integrimin konkret me platformën e marketingut të Facebookut dhe me Shopify në përgjithësi. Tani nëse un klikoj create campaign, çfarë do shihni këtu është që kemi disa opsione, të cilat na i ofron Shopify. Për shembull, Facebook Audience Building Ads, okay? Pra kjo është një reklam për të krijuar, për të ndërtuar një audiencë aktive. Kemi Facebook Dynamic Retargeting Ad. Kjo është një lloj reklame i cila targeton të gjithë personat që janë futur më parë te dyqani juaj me produkte që ata i kanë vizituar. Google Smart Shopping Campaign, për shumicën prej jush kjo nuk do jetë e domosdoshme, por logjikisht bën çfarë bën është që lidh katalogun e një dyqani që keni krijuar në Google Shopping në mënyrë që të bëni reklamat nëpërmjet Google. Pastaj kemi një opsion Create Email Campaign. Kjo është një sidomos nëse filloni, kjo mund të jetë një vlerë për juve sepse për nivele të ulta klientësh, pra nëse keni 200 klientë në total, 200 subscribera në total, kjo mund të vlejë sepse mund të dërgoni një
email newsletter, pra mund të dërgoni një email tek të gjitha persona në të njëjtën kohë në falas pa shpenzuar lek ekstra, okay? Pastaj ke aplikacionet e tjera të cilat ndërlidhen me platformën e marketingut të Shopify, të cilat mund të shërbejnë në një të ardhme të afërt ndoshta, në varësi të rastit specifik. Pra dhe njëherë, dua ta specifikoj, unë personalisht nuk para e përdor këtë platform, e vetëm rast ku e kam përdor është për të bërë retargeting, që do t'ja u shpjegoj si koncept tek moduli i Facebook Ads. Për arsye të tjera nuk e kam përdorur, por disa prej jush që duan sa thjesht të nisin dhe të krijojnë një le të themi një rezultat sa më shpejt, kjo mund të jetë diçka që mund ta konsiderojnë. Okej? Okay? Pra, kjo është logjika e kësaj menus marketing. Nëse doni thjesht futuni dhe eksplorojeni më me detaje për të krijuar një ide, ne ndërkohë le të vazhdojmë tek pjesa e fundit, tek menuja e fundit që dua t'ju specifikoj, që është menuja e discounts, pra menuja e uljeve. Okej? Okay? Tani, nuk e di, nëse keni blerë në dyqane online në të kaluarën ose nëse bleni në përgjithësi online, mund të keni vënë re kur dyqanet online ju ofrojnë kode specifike ulje. Pra, ju ofrojnë një kod ulje për shembull në mënyrë që juve të përfitoni një ulje specifike në bazë përqindje apo në bazë një vlere të caktuar. Për shembull, ju thonë përdorni kodin ofertat e dhjetorit në mënyrë që të përfitoni 20% uljet e gjithë porosia juaj. Pra, këto lloj uljesh ju keni mundësinë t'i krijoni nëpërmjet kësaj platforme, nëpërmjet kësaj menuje. Dhe vetëm gjë që duhet bëni është të klikoni këtë butonin këtu që thotë create discount. Okay, dhe këtu kemi dy menu të ndryshme, kemi një discount code dhe kemi discounte automatike, dhe më thënë të cilat janë në raste kur klienti e merë automatikisht ulljen, pra ne përcaktojmë një kusht specifik në mënyrë që klienti ta marrë automatikisht ulljen në bazë të një veprimi specifik që bën. Tani, në qofë se unë klikoj discount code, çfarë do ndodhi në këtë rast specifik është pikrisht kjo, që ne do kemi mundësin të vendosim një kod specifik ulje, që mund ta auto-generoj Shopify duke klikuar këtë opcionin generate code, okay? Ose mund ta vendosim ne vetë. Për shembull, një rast specifik ku unë kam aplikuar këtë gjë është ku kam punuar për shembull me një influencer. Influenceri të përkatës që ka një audiencë shumë të madhe në Instagram, i kam ofruar opcionin që çdo blerje që bëhet nëpërmjet kodit me Albi Sinani, po ja fuskot një emri, pra nëpërmjet kodit të këtij personi përkatës, atëherë un marr një konfirmim që shiko kjo porosi ka ardhur nga ky person, që do të thotë çfarë do të thotë për mua që un mund ta mas se kush nga kush ka ardhur porosia dhe mund të jap një shpërblim personit përkatës në varësi të porosisë që ka ardhur po nga ai person. Okej, okay? Pra varet gjithmonë nga rasti në rast. Pra ky është një rast ku un e përdor. Në rast tjetër që mund të jetë ku mund të përdor është një kod ulje, mund të jetë në një ulje sezoni ose në një ulje që zgjat vetëm 5 ditë ose një ulje diçka që keni bërë pjesë në një promocioni specifik, për shembull, promo speciale. Okej, okay, pra un çfarë bën në këtë rast, krijova një kod specifik që nëse personi përkatës e përdor këtë kod për gjatë procesit të arketimit të dyqanit online, do ketë mundësinë të përfitojë një ulje që ne do ta përcaktojmë në këtë rast. Pra, mund ta përcaktojmë në bazë përqindje, mund ta përcaktojmë në bazë një vlere fikse, mund të ulja mund të jetë thjesht që ti ofron free shipping nëse pra dërges falas, nëse dyqani juaj i ka dërgesat me një kosto specifike dhe mund të jetë e natyrës blej një dhe merr një tjetër falas, okay? Pra varet nga natyra që duam të përcaktojmë. Për shembull, unë të rast për të dhënë një shembull do them dua të bëj një ulje 30% për çdo person që përdor këtë kod, që jo është kodi promo speciale, okay? Dhe këtu tani mund të specifikoj, a do ta aplikoj këtë ulje për gjitha koleksionet, për gjitha produktet, për një koleksion specifik, për një grup specifik produktesh, për një vlerë minimale lekësh etj etj. Të gjitha këto specifikat ju natyralisht mund të shkoni dhe të eksperimentoni vetë përpara se si funksionon më mirë. Të gjitha këto specifika mund t'i menaxhoni nëpërmjet kësaj pjese. Pra, specifically, le të themi që unë dua të vendos
ta aplikoj këto ulje vetëm për koleksionin produkte të cilësuara. Okej, okay? Pra unë dua ta përdor këto ulje vetëm për këtë për këtë koleksion. Pra normalisht pra kam mundësinë ta bëj këtë gjë. Dhe dua ta aplikoj vetëm për produktet që janë mbi 1000 lek, okay? Dhe këtu vendos minimum purchase amount 1000 lek. Normalisht ose dua ta bëj për persona që bëjnë porosit të paktën dy porosi, okay? Pra të paktën dy produkte në shportën e tyre, okay? Pra e kam në dorë vetë se çfarë dua të aplikoj. Gjithashtu mund zgjedh një grup specifik për klientësh të cilëve dua t'ia ofroj këtë gjë, ose mund të zgjedh një klient specifik. Për shembull, dua t'ia faturoj vetëm Lajdit në këtë rast, vetëm këtij dua t'ia ofroj këtë si lloj ulje. Pra këto gjëra janë gjëra që unë mund t'i konfiguroj nëpërmjet kësaj menuje specifike. Normalisht kam dhe opsione të tipit mund të limitoj numrin e person e rasteve që një person e përdor këtë ofertë, ose mund të pra le të themi unë dua që një person i vetëm ta përdori maksimumi 3 herë këtë lloj oferte, ose dua që ta limitoj një herë për çdo person këtë lloj oferte. Pra këto janë opsione që mund t'i bëj dhe mund t'i menaxhoj këtu. Nëse dua të përcaktoj një kohë ku mbyllet kjo ofertë, për shembull, le të themi unë dua që kjo të mbyllet në datë 29 tetor në ora 6:30 të mëngjesit, okay? Dhe çfarë bëj në këtë rast? Jap save dhe automatikisht kam krijuar kodin promocional. Në këtë rast çfarë ndodhi është që ndodhi një error sepse unë kisha haruar të përzgjedhur specific customers, kështu që unë po e rikthej tek everyone në mënyrë që të përfundoj konfigurimin e këtij discount kodi. Dhe ja ku na u krijua kodi discountit. Pra, është e vlefshme, është 30% off për çdo person, një herë për çdo person, e vlefshme deri në këtë datë, dhe deri tani na jep dhe si statistikë këtu, domethënë, është përdorur një herë në total. Okej, okay? Pra kjo është logjika e këtij rastit. Nëse do shkoja tek create discount ose zisha automatic discounts, po ta shihni pak a shumë kjo infrastruktura është e njëjta, domethënë edhe këtu do vendosim një kod, për shembull kod ulje. Okej, okay? Do vendosim një përqindje, për shembull 30%, okej, okay? Do vendosim një koleksion ose të themi entire order, minimalja 1000, okej, okay? Dhe vendosim një end date ose nuk vendosim një end date, e kemi komplet të përcaktuar vetë. Okej, okay? Pra kjo është logjika e këtyre discounteve. Dhe me kaq duhet ta mbyll këtë pjesën e menus, pjesën e settings, pjesën online store. Deri tani kemi mësuar jashtëzakonisht shumë gjëra, kështu që ju përgëzoj që keni arritur deri në këtë pikë. Kemi mësuar si të krijoni një dyqan online, si të menaxhoni pamjen e dyqanit tuaj online, si të shisni, si të shtoni produkte, si të menaxhoni porositë, si të menaxhoni klientët, si të lidhni koleksionet e produkteve bashkë, si të lidhni metodat e pagesës, si të rregulloni shipping settings. Praktikisht keni çdo informacion që ju duhet për të menaxhuar dyqanin tuaj online në mënyrë efektive. Dhe nga kjo pikë tutje, e vetmja gjë që ju duhet është të praktikoni njohuritë që keni marrë, të futeni dhe të thjesht, domethënë të vini në punë këto informacione që keni marrë dhe të mësoni ditë a ditës, do e vini re që sa më shumë praktikoni, aq më shumë do ju duket diçka shumë e thjeshtë për të menaxhuar kjo lloj gjëje. Kështu që mos u dorëzoni, jepini përpara, provoni sa më shumë gjëra. Ka dhe një video tjetër që vjen mbas kësaj që do flasi për sales channels, po duke e mbyllur me atë me këtë video që ka të bëjë me sales channel, me kanal dhe shitjet, njohuria juaj për Shopify teknikisht është e plot dhe çdo gjë varet nga mënyra se si do praktikoni dhe nga mënyra se si do veproni. A do veproni sot, a do veproni nesër, pas nesër, apo nuk do veproni fare. Kjo është në dorën tuaj. Moduli që vjen direkt mbas Shopify-t është moduli i Facebook Ads-eve, kështu që mbasi të keni mbaruar këtë modul ose nëse nuk e keni parë ende, më thën modulin e Facebook Ads-eve, ju këshilloj të futeni me kokë edhe modulin e Facebook Ads-eve sepse do kënaqeni, do mësoni gjëra shumë të bukura, të cilat mund t'i aplikoni dhe mund t'i lidhni direkt në dyqanin tuaj online. Okej, me kaq, po mbyll këtë video. Ju përshëndes deri në video tjetër. Ciao. Dhe shumë suksese.
Ok, përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në videon e fundit të këtij moduli, të modulit Shopify. Kjo është një video shtesë për të gjithë juve që doni të shisni në kanale të tjera të nëpërmjet Shopify, pra jo direkt përdet nëpërmjet Shopify, por në platforma jashtë Shopify. Tani, që t'ja bëjmë më të qartë. Tani, që janë kanalet shtesë që ofron Shopify? Sales channels që shuan ndryshe. Sales channels janë kanale të jashme, të cilat me cilat Shopify bashkëpunon, ku juve mund të bëni, të integroni automatikisht dhe të sinkronizoni automatikisht të gjitha produktet tuaja që keni të integruar të dyqani juaj online në Shopify, të integroni me këto platformat e jashme. Për shumë, në vetë vete, dyqani online quhet një sales channel, pra një kanal shitje, ok? Quhet një kanal shitje, vetë dyqani në vetë vete, ok? Nga ana tjetër, kemi kanalet të tjera si puna Facebookut, apo Messengerit, apo Instagramit, apo Pinterest, apo Amazonit, apo Google Shopping, të gjitha këto janë kanale shitje. Dhe Shopify, në përmjet partneriteteve që ka me të gjitha këto platforma, na jep neve mundësin që të kryojmë dyqane të jashme, pra jashtë Shopify, në këto platforma specifike. Dhe këto janë pikërisht sales channels, ok? Si aksesohen sales channels është duke shkuar në menu në të majtë, duke klikuar këtë plusin që shihni këtu, që çfarë bën konkretisht është që hap këtë mundësi. Tani, neve që jemi për Shqipërinë, duke qenë që ky dyqan që sapo hapëm është i bazuar në Shqipëri sipas adresës që kemi përcaktuar në fillim, opsionet që ne na ofrohen në këtë rast janë Point of Sale, Facebook Shop, Buy Button dhe Messenger, ok? Pra këto katër kanale e shitje që ne na ofrohen janë kanale ku ne mund të bëjmë integrimin. Point of Sale shumë shkurtimisht është thjesht një platformë që ne ndihmon dyqanet fizike të shesin produktet në fizikisht, pra në dyqane online, dhe është si një lloj software-i që ti mund ta përdorësh me iPad-in apo me kompjuterin tënd në mënyrë që të shesësh te klienti fundor, ok? Pastaj ke Facebook Shop. Facebook Shop na lejon praktikisht bëjmë këtë gjë që tek Facebooku jon, pra tek Facebooku i biznesit ton, të kemi një menu që quhet Shop. Dhe nëpërmjet kësaj menuje të kemi kategori produktesh si puna e këtyre produkteve që un kam të listuara këtu, të cilët klientët mund të futen dhe ti shohin dhe ti vizitojnë dhe ti shohin si informacione direkt nëpërmjet Facebookut. Dhe në raste specifike, për shembull në vende si puna e në vende si puna e Amerikës, kanë mundësinë ta bëjnë porosinë edhe direkt brenda Facebookut, okay? Kjo nuk është akoma shumë popular, pra nuk është se është diçka që ka një super efektivitet, por megjithatë kam pasur plot klientë të cilët e kanë parë produktin nëpërmjet Facebookut edhe pasaj kanë shkuar dhe kanë bërë blerjen direkt në dyqanin online. Pra kjo është praktikisht çfarë na ofron ky kanal specifik. Buy button, çfarë është buy button? Buy button është thjesht ti për çdo produkt që ke krijon një buton blerje, të cilin ti e integron këtë buton blerje në faqen e dikujt tjetër. Kjo është çfarë bën praktikisht buy button. Pra ti mund ta marrësh butonin e blerjes, ta integrosh në faqen e dikujt tjetër. Kjo mund të jetë një reklamë mirë, mund të jetë një strategji e mirë për të reklamuar nëpërmjet faqeve të tjerëve. Pastaj kemi Messengerin. Edhe kjo është një kanal shitje shumë i mirë. Çfarë ndodh në këtë rast? Nëse ju e shtoni Messengerin si kanal shitje, Facebooku do sinkronizoj produktet e veta me Messengerin e dyqanit tuaj online, dhe kjo është një gjë shumë e mirë sepse juve do keni mundësi që klientëve tuaj që ju kontaktojnë nëpërmjet Messengerit t'ia shfaqni produktet direkt nëpërmjet Messengerit, biles në raste të caktuara, prap për vendet si puna Amerikës, të kenë mundësinë klientët blejnë direkt duke vendosur dhënat dhe duke bërë pagesën direkt nëpërmjet Messengerit. Messengeri do jetë realisht një platformë e jashtëzakonshme. Kam video tjera që do nxjerr rreth kësaj teme, po më thënë Messengeri realisht është një nga platformat që do jetë për mendimin tim mënyra se si ne do blejmë në të ardhmen në afërt. Kështu që në Messenger është gjithashtu një kanal që Shopify na ofron mundësinë e integrimit. Kemi Instagramin që prapë është unavailable pra për Shqipërinë, po çfarë bën konkretisht është që nëse nuk e ndoshta ju ka rastisur për shembull në raste që keni parë Instagrame specifike, jeni futur edhe keni parë një produkt edhe e keni parë që ai produkti ka qenë tagged. Pra kjo është çfarë ju ofron ky kanal specifik, ju ofron mundësinë që të bëni tag produktin në mënyrë që ta shisni direkt nga Instagrami. Amazoni po ashtu ju jep mundësinë të bëni integrimin në dyqanin tuaj me dyqanin e Amazonit.
eBay jep mundësinë të bëni integrimin e eBay-t me dyqanin e eBay-t, wholesale e mëra. Gjitha këto opsione janë opsione që më falni, ky Shopify ja u ofron. Pra këto janë në parim kanalet e shitjes dhe vetëm gjë që ju duhet për të shtuar të tilla duhet klikoni plusin dhe ta ndërlidhni dyqanin tuaj Shopify me kanalin përkatës duke bërë connect, duke bërë login në rastin e Facebookut apo duke bërë ndërlidhjen specifike për raste specifike, okay? Kjo është logjika e kanaleve të shitjes ekstra. Në këtë rast përshifni një kod, një warning, sepse Facebooku nuk e supporton lekun si monedh, kështu që vlen vetëm për monedat që kanë bënë euro dhe prandaj është dhe kjo është arsyeja pse juve po e shihni këtë warning, por normalisht vetëm ajo gjë që unë duhet bëj për shkakun për të lidhur kanalin e shitjes Facebookut është t'jap connect account dhe mbaron muhabeti dhe të gjitha produktet që ju keni në dyqanin tuaj online në Shopify automatikisht sinkronizohen me dyqanin tuaj në Facebook në këtë rast specifik. Dhe me kaq po e mbyll serinë e videove të Shopify. Ju uroj shumë suksese për çdo lloj pyetje. Jemi në dispozicion, si dhe jemi në modulet e tjera. Ciao.